Transmetim të drejt për drejt në radio-televizionin Ora News. Ky është një transmetim special, ekskluziv, i pa parashikuar në programacionet normale të televizionit, në fakt edhe si një hyrje e cila shënjoi në një farë mënyrë edhe nisjen e rrugtimit tim të rëndësishëm mediatik me këtë televizion pas një shkëputje nga media. Është një transmetim special sepse nuk është një program klishe i zakonshëm, apo ai me cilin ne do të takohemi duke filluar që nga muaji janar. Zhvillimet nuk presin as agjendat tona personale dhe as ambicet tona. Ato ndodhin, e rëndësishme për median është që të ndodhet aty. Prandaj televizioni Ora News vendosi që me Departamentin e Informacionit dhe të gjithë programet e veta të rëndësishme të aktualitetit të hapi ekranin edhe të shndrohet në një forum të rëndësishëm ku mund të dëgjohen të gjithë zërat e protagonistëve në një prej protestave më të mëdha të periudhës së tranzicionit në Shqipëri. Janë zërat e protagonistëve, ngjarjet dhe faktet me synimin kryesor për të mbështetur deri në fund interesin publik. Duhet i njohim gjërat se si janë. Por duhet jemi realist me diçka. Ne jemi shumë të ndërgjegjshëm lidhur me atë çfarë thuhet sot për median dhe sa të besueshëm jemi si media. Lexojmë komentet, shohim rrjetet sociale, takojmë njerëz për ditë, kemi miq, kemi dhe armiq, të cilët na tregojnë për atë që është duke ndodhur me median. Sa të vështirë kanë shpesh herë ta mendojnë se ajo vepron e lirë, se ajo mund të kthehet në një forum të vërtet të mendimit qytetar, të interesit publik. Në fakt, po të shohësh një grafik të tillë, se ky që do të shihni tani, ju mund të bindeni se problemi me media në Shqipëri ekziston dhe është më i madh se sa vetë perceptimi ynë. Në qoftë se do referohemi Freedom House, që është një organizatë e rëndësishme e monitorimit të demokracisë dhe lirisë në vendet e botës, siç mund të shihni, Shqipëria ka 4.25 pikë në vitin 2018, ku nga viti 2009 shihet qartësisht grafiku. Ju kujtoj se 1 është nivel demokratik dhe 7 është një nivel i një regjimi totalitar. Apo diktator, e thënë më ndryshe. Për 0.75 pikë në shkojmë tek 5, që është një regjim totalitar. Brenda kësaj lirie të kufizuar, tentojmë edhe ne, njerëzit e medias, punojësit e saj, të bëjmë tonën, të ekzekutojmë ato që e konsiderojmë pjesë më të rëndësishme të punës tonë, për të qenë përballë jush sepse dhe ne gjykohemi, edhe puna jonë. Prandaj dhe Ora News ka vendosur që në këtë realitet të krijuar në Shqipëri nga një protestë e cila po i nënshtrohet jo vetëm besimit nga njëra anë e publikut, por edhe paragjykimit në një paranojë kolektive, unë dua që sot të ndryshojmë perceptimin jo vetëm të tuajin për besimin që keni ndaj medias, por edhe një ditë shumë shpejt për të ndryshuar nivelin e këtij grafiku. Dhe çfarë ndodhi? Për të qenë vërtet deri në fund. Në një farë mënyre, të paktën unë personalisht, por edhe kolegët mi gazetarë me cilët kam diskutuar dhe folur shumë shpesh, kemi rënë dakord që ajo që është duke ndodhur është kronika e një ngjarje të paralajmëruar. Për çfarë arsye? Ndiqni pamjet. Kemi kërkuar vazhdimisht që mos ngrihen më tarifat, të mos ndahen fondet publike midis privatit edhe publikut, por të rriten investimet shtetërore për institucionet publike. Kjo reformë nuk ka për të kaluar. Do vazhdojmë të përshkallëzojmë veprimet tona deri në bojkotim dhe bllokim të jetës universitare, sepse kjo reformë nuk ka përfaqësi studentore. Është krijuar në mënyrë legjitime si komision me urdhër nga lart, por dhe me zbatim nga poshtë. Zëri studentor nuk është aty brenda kur është bër ky projekt ligj. Shumë studentë nuk janë fare të informuar që po bëhet ky projekt ligj, ndërkohë që ka kaluar tek Këshilli i Ministrave të mërkurën e kaluar krejt në mënyrë fshehurazim, se mund ta them këtë gjë. Do kalojnë nëpër komisione dhe parlamente, mirë po ne jemi të vendosur deri në fund që këtë projekt ligj nuk e lëm që të kalojë. Të kemë përgjigje pozitive, sepse do na shohin ditë për ditë këtu në rrugë. Kushtet nuk janë fare të mira, por shumë dhe nuk kemi bibliotekë, sa e rëndësishme është një bibliotekë në Universitetin e Lekësisë dhe nuk kemi. Mesatarisht 5 milion të vjetra, mesatarisht, për një vit akademik. Përgjysmohen tarifat dhe kemi përmirësimin e kushteve qoftë edhe të atyre që jetojnë në konvikte dhe të gjitha. Të bëhet kartë e studentit. Dhe Ora News e hapi ekranin, kërkim të vërtetës, vendosjes përballë fakteve dhe ngjarjeve. Në vitin 2015 ishte paralajmëruar, madje ju mund shikonit se si gazetari Sonil Meço, i cili e kishte punuar edhe këtë kronik,
vendosi përballë të njëjtën vajzë, si në vitin 2015, si në vitin 2018. Ishte parathënë se kjo reformë edhe mund të dështonte. Ajo që do të kërkojmë sot të kuptojmë edhe me të ftuarit e shumë që do të kemi në studio është, ka dështuar apo jo reforma në arsimin e lartë? Çfarë do të ndodhë me protestën nga ky moment e tutje? Dhe a jemi në një moment historik të fundit të një modeli shoqëror, politik, ekonomik, thënë më thjesht të tranzicionit shqiptar? Por përpara se të shkojmë aty, do doja të qëndroja pak tek një lloj paranoje që quajta pak më parë, që gjen shumë në rrjetet sociale. Po ta hapësh, do të shohësh se etiketohen protestuesit me emra nga më të ndryshmit. Disa i quajnë disa të rinj naiv, që nuk dinë se çfarë kërkojnë dhe nuk kuptojnë. Kryeministri i cilësoi ngelës një pjesë të tyre. Ka të tjerë që i thonë militant që i fryn zjarrit të kësaj apo asaj force politike. Ka marksist, anarkist, gjithçka brenda. Ne mund të duam t'i vëmë çfarë do lloj emri dhe në besimin ton personal mund të relativizohet gjithçka. Por do të bëja një parantezë shumë të vogël. Ajo perspektivë nga e cila duhet ta zhvillojmë këtë program është sa më larg propagandës politike të çdo lloji, sepse në fakt ata që kanë sot më pak besim tek shqiptarët janë eksaktësisht politikanët. Dhe meqense të gjithë protestuesve ju është vënë nga një emër, unë doja të ftoj të shihni një status i cili u shfaq sot në murin e një prej miqve të mi, është një rimençur, një njeri aktiv, Kreshnik Osmani, i cili shkruan për këtë djalin e vogël që quhet Isa. Ju përshëndes, unë dhe Isa i vogël nga sheshi i kryeministrisë. Ky fëmijë është heroi i protestës. Ka 8 ditë në protestë sepse shkon me mamin e vet për të mbështetur studentët, sepse nuk ka ku ta lërë dhe sigurisht ka dëshirë ta bëjë atë dëshmitar të ditëve të mëdha të historisë së Shqipërisë. Ky fëmijë mrekulli aty ha, aty pi, aty e zë gjumin në mbështetje të studentëve për të ardhmen e tij dhe të Shqipërisë. Ky është fëmia mrekulli që i bën me turp të gjithë ata që kanë ftohtë të dalin dhe dëshmon përpara Zotit dhe historisë se ai e kreu misionin e tij me aq sa pati mundësi. Nuk vdes Shqipëria me kësoj brezash edhe sikur të shiten të gjithë, po ky fëmijë tek cila parti është shitur, që nuk dëshiron të flasë me ty? Këtë do të bëjmë sonte. Dhe unë jam shumë e nderuar të kem në këtë studio, siç e shihni, student në radh parë, ata që janë protagonistët e një prej lëvizjeve më të rëndësishme, që mezi presim se të shohim se si do të hyjnë në historinë e Shqipërisë. Faleminderit të gjithëve që jeni pjesëmarrës. Por natyrisht do të falenderoja edhe panelistët e mi, sepse ky program do të jetë një forum i hapur si për studentët, ashtu edhe për pedagogët, njohës dhe gazetar, të cilët më shumë se një analizë do të jenë dëshmitar të asaj me cilën përballen çdo ditë, edhe në auditorët e tyre. Da nis me Jonila Godolen, pedagoge, një mike e dashur. Jonil, mirë se erdhe. Faleminderit për. Jani Marka, pedagog. Faleminderit Jani që jeni sonte me ne. Gresa Hasa, aktiviste, si të prezantojnë, ndryshe apo marksiste, si dëshiron, se kam lexuar shumë etiketime për ty? Nuk do ndjesha keq me asnjërin prej të dyja cilësimeve, po aktiviste lëvizjes për universitetin. Aktiviste lëvizjes për universitetin. Ermal Hasimia, pedagog, një mik shumë e mirë njohur si shkëlqyer i zhvillimeve në arsimin shqiptar, i ke provuar Ermal edhe arsimin publik edhe arsimin privat, kështu që do të ndihmosh kësaj radhe për të kuptuar nëse reforma eksaktësisht ka dështuar për shkak të një raporti të zhdrejtë të vendosur midis publikes dhe privates me një ndërhyrje nga ana e shtetit. Po do të flasim gjatë ecurisë së programit. Endri Shabani nga Oxfordi, tashmë si s'di si do ta bëj prezantimin, po tha Oxfordi, kemi thënë të tëra. Më leçëm. Dakor, kemi Valmirën dhe Inesin, të dyja më vijnë nga Qendresa Qytetare, që është një organizat që është e krijuar dhe nga antar të rinj me profesione të ndryshme, që jemi këtu për të mbështetur qytetarët dhe për t'i dhënë zë qytetarit në rastin konkret studentit. Do të flasim edhe për Qendresën Qytetare. Në fakt, transmetimi ynë do të jetë një transmetim i gjatë, panelet edhe do të lëvizin, do të vinë edhe të ftuar të tjerë për ta përvijuar logjikën dhe për të arritur në një konkluzion. Nuk do donim të ishte një forum tipik si ai që në fakt ka ndodhur ditën e sotme, ku disa ishin të ftuar, disa të paftuar, disa të zënë kurth, të gjithë sot kanë ardhur me vullnetin e tyre të lirë. Dakord jemi? Kush do të flas kundra tani dhe të hesht përgjithmonë? Pra kundra këtij forumi. Nuk ka. Dakord. E them të gjë sepse më duket sikur sot keni arritur një fitore tuaj të parën, të doja një mikrofon tek studentët, përpara se të vendos kronikën dhe arsyen për cilën e them këtë gjë. Kryeministri i vendit Edi Rama sot ka deklaruar në një takim me studentët e Universitetit Bujqësor
se do të përgjysmoj tarifën e regjistrimit për bachelorin. Jo vetëm, kam dhe një informacion të orës fundit, i cili ka të bëjë edhe me kartën e studentit, pra bëhet fjalë për një projekt vendim, i cili pritet të kalojë shumë shpejt thuhet në parlament, megjithatë jemi ende në nivelet e një lajmi të pa konfirmuar zyrtarisht apo pa një firmë të kryeministrit. Kush e do fjalën? Mund ta bëj një, më fal, për gënjeshtrim për këtë që ju tha? Se nuk është e vërtet që do t'i uli gjitha, ka thënë që do t'i ul vetëm për ata që kanë mesatare nga 8 e sipër, dhe për të tjerë do jetë një ulje e përkohshme. Dhe vetëm për bachelorin, ndërkohë duhet të theksojmë që tarifat e masterit janë ato që rëndojnë kryesisht xhepat e studentëve dhe duhet të themi që tregu i punës kërkon student e master, kështu që thelbi është tek të gjitha tarifat duhen ulur, përgjysmuar dhe vizioni jon ka qenë që të shkojë drejt arsimit dhe tarifave zero, se është tjetër gjë falas. Duket sikur përbën nga një hap çdo herë. Po ne ndjekim fillimisht kronikën, fal edhe kortezisë së Departamentit të Informacionit, të përballjes së sotme të kryeministrit vendit Edi Rama me studentë të ftuar dhe të paftuar të Universitetit Bujqësor. Studentët e ciklit bachelor nga janari do të paguajnë 50% të tarifës pasi kryeministri ka plotësuar njërin prej kërkesave të studentëve. Lajmin e dha kreu i qeverisë në takimin që pati me pedagog dhe student të Universitetit Bujqësor të Tiranës. Në janar, juve do të paguani 50% më pak të tarifës gjithë. Ta them sot. Tarifat për gjithë studentët do të jenë 50% më pak dhe pastaj ndërkohë ne proponojmë ata me 10, që thash, ata me 8, ata me 9, tjerë ata me ndihmë ekonomike. Edhe mbasi ta artikulojmë gjithë këtë, do i vim në universitet dhe themi urdhëm lekët. Takimi është shoqëruar me replika dhe debate, të cilat kulmuan me revoltën e studentes Armela Mikli, që braktisi takimin në shenjë revolte pasi nuk ishte informuar për praninë e kryeministrit. Rektori na njoftoi ne që do të ketë mbledhje me studentët dhe rektorin, pedagogët dhe nuk na ishte njoftuar fakti që do vini qytet te kryeministri dhe nuk më pëlqeu fare një mënyrë e tillë polçarje që ju po bëni. Ndaj, unë po ju them që jam sot e parë që po braktis këtë mbledhje sepse ne nuk na ishte njoftuar që do kishim mbledhje me ju. Faleminderit dhe kalofshim mirë. Tarifat e larta dhe kushtet në godinat universitare ishin ato që përplasën në qëndrime kryeministrin dhe studentët, me këta të fundit që ironikisht ja thanë në sy se ishin katranjos. Emri im është Erion Murati, jam një ngelës ndërkombëtar. E para që doja të thoya që janë ndërkombëtar ngelës. Ngelës. Si gjithë urime. Okej. Qofse ju shkoni dhe shihni konviktët, nuk do i besoni syve që këto janë Shqipëri dhe në 3 shekull. Janë kushte mizerable. Unë për vete kam fat, nuk kam vënë as ditë, por të tjerët shokë dhe shoqe që zgjedhin të jetojnë që është shumë e tmerrshme për të jetuar. Ato janë kushte që edhe për kafshët nuk munden. Sa i përket bllokimit të doktoraturave, Rama nënvizoi se është e papranueshme që një profesor të udhëheqë disa studentë njëkohësisht për të qenë doktorant. Ma thoni mua si mund bëhesh doktor shkencash, si mund të jetë një klasë e tërë me doktor shkencash me një profesor. Si ka mund, ku ndodh kjo, në cilin vend? Dhe pastaj vim te shqetësimi normal, që jemi vendi me numrin më të madh doktorëve shkencave për kilometër katror. Rama foli edhe për çështje të tjera, teksa tha se më shumë se 1000 punonjës të universitete janë të punësuar jashtë parashikimeve ligjore. Ishte kjo përballja në ato që kryeministri e ka cilësuar një dialog. Janë fragmente dialogu të ndërtuara, të riprodhuara në fakt në disa takime në disa prej universiteteve të Shqipërisë, por teksa dëgjon të gjithë diskutimet që bën në lidhje me këtë çështje, sidomos tek ata që janë përgjegjësit kryesorë, tek ata që janë strategjistët e reformës në arsimin e lartë, ata që duhet përgjigjen tek të cilët kërkohet llogaria, duket se shkon shumë shpreha, ra kjo protestë dhe u pam. Ndërkohë që unë kam student në studio, të tjerë më shkruajnë pafund në celularin tim. Shikoni, nëse doni të vini dhe më kërkoni, ejani, është i hapur, forumi është i hapur për të thënë tuajën. Por nuk e di nëse vijon ende protesta, e cila ka nisur tashmë prej 14 ditësh, në ambientet e jashtme të kryeministrisë, atje ku çdo natë ka një grup të rinj më qendrestare të vendosur për të qëndruar aty. Everest Deta ne kam në lidhje të drejtë për drejtë. Everest, mirëmbrëma. Mirëmbrëma Sonila. Atëherë prej 14 ditësh je duke ndjekur protestën. Si e ke parë me sytë tu? Është që protestë që duket
natyrshëm që ka ritëm, duket natyrshëm që ka kërkesa legjitime, ka kërkesa të vendosura, dhe kjo është edhe pse arsyeja këto student pra e kanë mbajtur gjallë, po themi frymën e protestës për 14 ditë. Në qoftë se më pyes si kush do të fitojë kryeministri apo studentët, unë dëshiroj dhe besoj të fitojnë studentët. Sonila, duket se para kryeministrisë kemi një grup të cilën preferojnë t'i quajnë grupi rezistencës, pra janë një numër konsiderueshëm i vogël studentësh, të cilët e mbajnë frymën e protestës. Sa mund të jenë gjithsej Everest? Sa janë gjithsej tani? Duhet theksuar se sonte është dukshëm pak më i madh se sa netët e tjera për shkak të shiut, po janë diku 20 student të cilët qëndrojnë 24 orë para kryeministrisë. Duhet theksuar se qëndrojnë me turne, por ndoshta në këto momente duket sigur ka rënë pak numri për shkak se një pjesë e tyre janë të shpërndarë nëpër emisione televizive për të folur për protestën e tyre. Pra, nuk ka rëndësi vendi se ku ndodh protesta, me sa duket ndodhet tek të gjithë nga pak, edhe mënyra se si zgjedhin për ta realizuar atë është një dhe përbashkët, bojkotimi i auditoreve në këto çaste. Everest, unë do doja, nëse ta kemi të mundur në një lidhje pakës më vonë, të dëgjoja pak zërat e atyre që janë përpara kryeministrit. Çfarë do të thëni ka ky qëndrim tani dhe do të kemi disa studentë. Faleminderit Everest, falenderoj për punën që ke bërë. Faleminderit. Ndërkohë rikthehemi me studentët që kam këtu për ta hapur me ata. Profesor Marka më tha që nuk është një zgjidhje jo e mjaftueshme, po as një ndër hapat kryesor të zgjidhjes ulja e tarifave e premtuar nga kryeministri. Si u duk dialogu i sotëm i kryeministrit me studentët? Mund të Patjetër Gres, secili merr fjalën. Së pari do doja të theksoja faktin që Rama ka vajtur në Universitetin Bujqësor të Tiranës i paftuar aty, sepse studentët e kanë bërë të qartë që ditën e parë të protestës, edhe akoma më sot gjatë gjithë këtyre ditëve, faktin që nuk pranojnë as të dialogojnë dhe as të bëjnë negociata me kryeministrin. Dhe mënyra se si ka vajtur në fakultet ka qenë manipulative. Pra një pjesë e mirë e studentëve që ishin thirrur, një pjesë e mirë e studentëve që janë thirrur në atë takim nuk kanë dashur dhe nuk kanë nuk ishin të informuar së pari që takimi do të bëhej. Një pjesë kanë ndëjtur, kanë qenë të detyruar, apo jo, nuk e kam këtë informacion, kështu që do të rezervohem. Pjesa tjetër që doja të shtoja ka të bëjë me atë se çka Rama ka thënë sot kur ishte drejtuar studentëve të fakultetit të Universitetit Bujqësor, po edhe gjithë studentëve të tjerë, kur flet për uljen e tarifave, nuk është e vërtetë, do të përgënjeshtrojë atë se çka thot. Së pari është referuar vetëm ciklit bachelor dhe specifikisht studentëve që janë mesatare mbi 8, pra për këta thot do të ulen tarifat, por ama përkohësisht, çka nënkupton, pra përkohësisht nën presionin e protestës, çka nënkupton që më një herë më pas tarifa do të rriten sërish. Pika tjetër që Rama përmendi është që për studentët e ekselent do të ketë sa padyshim, domethënë ulje, do të përfitojnë bursë. Kjo nuk është asgjë e re që Rama po thotë, domethënë kjo është gjë një pikë ekzistuese në ligjin aktual. Dhe gjithashtu nga fondi për ekselentët përfitojnë jo vetëm ekselentët të cilët janë pakic gjithashtu në universitetin publik, po edhe ata në universitetin privat. Pika e tretë që Rama domethënë përmend ishte bursa për studentët në nevojë, pra për studentët që marrin ndihmë ekonomike. Dhe kjo nuk është asnjë gjë e re, që Rama po na e shet, kryeministri po na e shet sikur nuk e di ka reflektuar gjatë natës dhe ka ardhur me këto idera iluminuese për të mbushur mendjen studentëve që në fakt qeveria është duke bërë diçka për ta. Nuk është e vërtetë. Edhe kjo çështja e ndihmës ekonomike është ekzistuese në ligjin aktual. Studentët që janë për nevojë ekonomike kanë të drejtë legjitime që të përfitojnë bursë nga shteti. Megjithatë, edhe numri i këtyre studentëve është i pakët dhe madje duhet të theksoj se pjesa më madhore e studentëve që janë në vështirësi ekonomike janë të detyruar për shkak të këtyre rrethanave ekonomiko-sociale që ose të mos shkojnë në universitet ose që ta lënë atë përgjysmë gjatë studimeve, sepse tarifat e universitetit jo vetëm bachelori, por edhe masteri në Shqipëri janë më të lartat në rajon. Për shembull, në Fakultetin e Shkencave Sociale, masteri akademik kushton 1.800.000. Në fakt unë do të kem një lidhje në Skype, janë një grup studentësh, unë i kam përzgjedhur nga vende të ndryshme të botës, i kam lidhje për drejt, thonë përvojën e tyre. Shumë të lodhur jemi të gjithë si publik, dhe këtë nuk e them vetëm unë që jam gazetare dhe jetoj me lajmin për ditë, po ndjej nga shumë njerëz të tjerë me cilën ndajmë edhe jetën tonë. Janë shumë të lodhur nga e folura e njerëzve në emër të tjerëve. Sot secili do të flasë në emër ti. Jonil, si të duk biseda e sot me kryeministrit me studentët? Ka dhe një moment, në këtë shtresë midis kryeministrit dhe studentëve janë pedagogët, dekanët, rektorët,
duket sikur rektorët dhe dekanëve tani i ka rënë barra që të pranojnë dështimin e tyre në një reformë që sipas kryeministrit është më e mira për Shqipërinë. Ose do thoshim që kjo është strategjia që po ndjek Rama dhe qeveria, që ta faturoj, po themi, dështimin e ligjit, të reformës dhe të gjithë shka e tjetër që nuk funksionon në sistemin tonë arsimor, ta faturoj tani se duhet gjetur një fajtor, dhe fajtorët është shumë e lehtë që gjendet tek dekanat, rektorët dhe te stafet menaxherale të universiteteve. Nuk po them se ata janë pa faj, po nuk kemi ne ata që duhet ta themi këtë. Dje që ka një zell edhe tek rektorët dhe dekanat në një farë mënyrë për të pranuar pash sot edhe një deklaratë. Unë do thosha që nuk më kujtoj dekanati kujt fakulteti ishte, por që pranonte gabimet e tjera me radh, duke u kthyer si një zonë zbutse e kësaj marrëdhënie midis kryeministrit dhe studentëve. Është shumë mirë që secili bëj ato përpjekjet e veta, të bëj autokritik, absolutisht, po unë nuk e shoh tamam si një moment, po themi, dialogimi, nuk e shoh si një, do me thënë, si një dëshirë për të dialoguar, vazhdoj të shoh akoma si një dëshirë për të monologuar, pra sepse më duket sikur dhe në gjitha takimet që bëhen, takimet janë të përzgjedhura, në institucionet saktuara, sikurse nëse është e vërtet ajo që thot vajza aty te kronika juaj, që ne nuk ishim lajmëruar për ardhjen tuaj, pra i vete janë të bëra dhe të organizuara në mënyrë të tillë që të kapin në befasi, po them, personat që janë aty, dhe mbase janë edhe të organizuara në bashkëpunim me stafet të zellshme, për të mbështetur politikat e qeverisë tani në arsim, po unë nuk e shoh dhe më vjen keq për këtë, që të paktën qoftë edhe formalisht, po dhe në kryeministri jonë dhe qeveria, në fakt, kjo qeveri është e famshme për politikën e fortë të fasadës që ka, për një, po themi, për një propagandë dhe për një, le të them, për një PR, nuk po përdor, po them fjalën propagandë, e ka përdor studentët gjithë ditë, po për një PR të jashtëzakonshëm, dhe i ka shpëtuar nga dora situata nga sa po shoh unë, nuk po gjejnë dot një formulë se si ta maskojnë të gjithë këtë, sikurse ka dalë. Të maskojnë çfarë? Dështimin e reformës në arsim? Shiko, reforma është apo pamundësinë e arritjes në një dialog për të mbrojtur në të dështuar, kemi shumë emisione tani që po i bëjmë edhe po themi të njëjtat gjëra, reforma është e dështuar, reforma, po them, matura shtetërore është e dështuar, dhe një sër, po them, reforma është të tjera që u nisën nga kjo qeveri kur erdhi. Dhe duhet thënë, mbase zhgënjimi dhe i këtyre të rinjve që kanë qenë ata, të paktën ata studentë mi që kanë pas përpara se vjetësh ishin ata që ishin edhe votuesit e kësaj qeverie dhe të kryeministrit Rama, sepse menduan që do të vinte një qeveri me njerëz të rinj, me një vizion të rinj. Dhe është e vërtet, nëse mbase atyre nuk ju kujtohet, se në varësi të moshës si ka mund të kenë qenë gjimnaz, mund të kenë qenë më të rinj, po ne na kujtohet shumë mirë të medias, kur tha në fillim fare zoti Rama tha, reforma do të jenë të thella, të dhimbshme, dhe pastaj vazhdoi, nuk e mbaj mend pjesa tjetër. Është e vërtet që procesi ishte i dhimbshëm, sidomos në fillim, nisën të gjitha me një eufori të jashtëzakonshme, gjitha reforma, nëse ju mbahet mend policia gjithandej, spitalet, keshi, një sër reforma që nisën gjithandej, të gjitha janë lënë në mes të rrugës. Jo, janë çuar në fund vendosja një disipline pagesave të shqiptarëve, të cilët përballë detyrimeve të tyre, të faturave të tjera, dhe është një nga elementet që e konsideron sukses të jashtëzakonshëm kjo qeverisje. Futeshim në një temë tjetër që është rritja e një sër taksave të fsheta të dukshme dhe po them futja atyre në përfatura në një mënyrë krejt jo transparente, po nuk është ajo që dua të them. Ajo që dua të them unë është që është i dështuar edhe ligji dhe reforma është e dështuar. Ajo që ata po përpiqen të bëjnë, pra që qeveria po përpiqet të bëjë, dhe jo qeveria në fakt, nuk po shoh një angazhim qeverisë, është thjesht angazhim që e ka marrë përsipër ta bërë kryeministri Rama, e kam thënë edhe një herë tjetër, do ishte më mirë që ai ta kishte ndarë këtë përgjegjësi, në mënyrë që të kishte më shumë persona që do mbanin përgjegjësi, po kështu e ka marrë përsipër, në fakt ai nuk mban përgjegjësi, po përpiqet ta lërë këtë përgjegjësi aty ku do i gjej. Dhe për momentin u pa, duke i qenë që këta studentë po rezistojnë, për momentin tani nuk është më kaq e lehtë, kjo protestë nuk është më një lodër fëmijësh sikurse u duk në fillim base në ditët e para, por aty duhet që të bëjë lëshime, pasi këta sikurse e kanë në dorë tani që do të bojkotojnë jo vetëm mësimin, por të mbyllin gati institucionet në të cilat ne si pedagog
fitojnë bukën tonë përditshme, dhe pa ata ne nuk mundet që tjetojnë, por ata ka në dorë edhe një gjë tjetër, kemi zgjedhje lokale përpara, dhe ata sikurse po bojkotojnë tani, mundet nesër të bojkotojnë me votën e tyre, të bojkotojnë. Pra, jo kryetari i bashkisë për ta mbështetur, ka 5 ditë nuk duket. Unë do thoshaj që janë, po thoshaj gjithë stafi është në përpjekje, stafi PR-it është në përpjekje për të gjetur mënyrën e duhur si të dalin nga kjo krizë, e cila është një krizë, le ta them, legitimiteti më tepër, dhe unë po shoh disa gabime në strategjinë që do të ndalem dhe aty, Joni. Do të ndalem dhe aty. Vetëm një moment kam Amirin aty që është. Amir, edhe njerët vetëm Ameli, shkëlqyshëm fare, po të shënë si ka emri në fund të fundit. Çfarë emra që kanë vënë juve këto kohë? Amel, kryeministri foli në dialog. Në çdo dalje dialogu lëshon nga pak. Mendoni është një fitore pjesshme e protestës tuaj? Përpara si ti përgjigjem direkt pyetjes tuaj, du me thënë që jam sot këtu sepse e dashuroj Shqipërinë. Jam sot këtu sepse ka disa vite që politika po bën një monolog me vedin e saj, dhe jam sot këtu sepse nuk shoh një përfaqësi që më përfaqëson, pra unë nuk kam një zgjedhje. Dhe uroj shumë që kjo e jona, kjo lëvizje sot të ngrej një alternativë për secilin për nesh, për secilin që ndihet jo i përfaqësuar si duhet. Jeni në shina të gjitha, kryeministri vazhdon të qëndrojë të njëjtës ide që pa dialogu nuk lëshon, megjithëse ka bërë disa lëshime të vogla. Ju në kërkesën tuaj të vijueshme që të plotësohen të gjitha kërkesat, megjithatë sot për herë të parë dëgjova kryeministrin që pranoi, jo, nuk realizohen dot të gjitha, është e pamundur të realizohen të gjitha. Jeni në shina të gjitha, ku do shkoj? Në qoftë ai do të vazhdojnë me të njëjtën rrugë tjenë, edhe ne do vazhdojmë me të njëjtën rrugë tonën. Cila është e njëjta rrugë juaja? Për shkallëzimin e protestave. Ne mundena thjesht me protestu edhe tu mas shku në auditor hiq. Kjo është një protest që mundena me bëha shumë kollaj. Dhe besoj që secili prej nesh është i vendosur sepse e din se çfarë na sjell kjo gjë, sepse është e ardhmja jonë, është shumë e rëndësishme. Dakor, dhe do të vazhdoni në këtë formë, këto do ta mësojmë pak më vonë. Ne do të ndajemi vetëm për pak publicitet për të rikthyer, kam edhe lidhjet e drejtë për drejtë dhe në Skype na presin, po dhe të ftuarit e shumë për të kuptuar çfarë është kjo protestë dhe apo vjen fundi i një modeli tashmë të ezauruar ekonomik politik në Shqipëri. Qëndroni me Ora News.
Sepse jemi në transmetim të drejtë për drejtë, jemi në një forum të hapur, dhjetori i protestave. Çfarë po ndodh me protestat e studentëve shqiptar? Çfarë do ndodh me reformën e famshme të arsimit? A do të mjaftojnë disa kërkesa të plotësuara, 8 të tilla që kërkoi vazhdimisht të qëndrojnë pas ledit tim, sepse janë, le të themi, kushtetuta tashmë e vendosur e pa negociueshme e studentëve për të plotësuar, dhe çfarë do ndodh me protestën nesër dhe çfarë është ky moment i rëndësishëm historik. Ndërsa një pjesë e mirë e studentëve ndodhen nëpër studio televizive, atje jashtë në të ftohtë vijojnë të qëndrojnë një grup studentësh. Everest Dede ne kam edhe një herë lidhje të drejtë për drejtë. Everest, mirë se vjen sërish. Everest, më dëgjon? Jemi drejt për drejt, Everest. Po, derisa të realizojmë lidhjen, një protest për para ambjenteve të kryeministrisë, e cila ka vijuar edhe me grupe të vogla, edhe në ditë shiu, edhe në të ftohtë. Një pjesë e mirë e njerëzve kanë dhënë solidaritetin e tyre, por përpara, meqense përfitojnë nga rasti, duke pritur Everestin, ju pat djalin e vogël Isën që ishte në protest. Në fakt, është djali një nëne që ka 5 fëmijë, nuk ka mundur dot të përfundoj studimet e saj të larta për shkak të rritjes së fëmijëve, por tek e pyeta sot dhe kisha ftuar në fakt të vinte në emision për shkak të temperaturës që kishte vajza e saj e vogël. Më tha se nuk mund të vinte, por më shpjegoi me një sinqeritet absolut nga ana e saj se ka qenë në çdo protestë, që nga jo armë kimike, që në protestat për problemet e biznesit të vogël, i cili ka paralajmëruar nesër e kështu me radhë. Ishte një sqarim dhe të doja ta falenderoja shumë Enkeledën me zemër dhe mora lejen e saj për të nxjerrë imazhet e një djali të vogël. Natyrisht, Everest, jemi lidhje të drejtë për drejtë. Sonila, unë jam me student, por edhe me një grup artistësh nga Durrësi që janë solidarizuar me protestën dhe janë në mbështetje të protestuesve. Të lutem ju. Me mbrëma Sonila, me mbrëma të gjithë shqiptarëve. Faktikisht kam ardhur në Tiranë. Po, patjetër, më falni, nga emocionet, sepse ti je midis të rive shumë emocioni i madh. Ti je midis Shqipërisë për të mbështetur kauzën e shqiptarëve. Unë quhem antidari nga qyteti i Durrësit. Kam mbaruar Akademinë e Arteve, Fakulteti Arte Skenik, dega koreografi. Jam mbështetje absolute të studentëve, por e nderuar Sonila, të nderuar shqiptar, doja t'u informoja që na thuhet shpesh media që punë ka, po nuk ka profesionist. Zoti kryeminist, me që jemi përpara kryeministrisë, po guxoj t'ju them diçka që të paktën në qytetin e Durrësit që unë jam informuar, artistët nuk kanë të drejtë të jenë pjesë e arsimit. Kjo është çka po ndodh. Kemi 9 pika me sa jam informuar, po kemi edhe pikën e 10 që mund të plotësohen 8 pika të uroj dhe prandaj jam këtu që t'i mbështes këta të ri, se edhe unë jam shqiptar si gjithë ju. Nderuar Sonila, meqense zëri më shumë i vogël dhe jam një mushkonj e kësaj republike, të paktën në sytë e politikës, do të lutesha juve, e nderuar Sonila, medias që profesoni ju, për ne artistët që shpenzuan fëmijërinë tonë, adoleshencën dhe një nga pjesë nga burrëria jonë, të paktën meqense arsimi i mesëm në shkollat, në gjimnaze mundet ta japi Martin, ju lutem, loboni për ne që ta japi dhe mos ta japi kimia dancing. Shumë faleminderit, e nderuar Sonila, shumë faleminderit gjithë shqiptarëve. Sonila, kam edhe një student, të lutem, mund të na thoni, të prezantoni degën që studioni dhe mund të na thoni çfarë po ndodh me protestën. Po, unë jam Izet Laçi, masë shkencor gjurmëtësi anglisht në UAMD, viti 2. Jam bashkuar kësaj proteste të bekuar, do thoja, prej të madhit Zot, dhe pastaj prej gjithë shqiptarëve që rrjedhin gjak të pasë shqiptari, dhe të gjitha shtresave tjera të vujtura në këtë vend, e bekuar edhe prej atyre, mund të jenë 13 shtresa, 15 nuk e di. Jam bashkuar që ditën e 9, fizikisht, pasi me anë të rrjeteve sociale, jam bashkuar që ditën e parë. Sepse dhe vetë jam student dhe jam prindër i një maturanti si vjetë. Djali ka maturant, shumë radhë. Kja është një kauzë e drejtë, mos e drejtë. Gjëra ekonomike, pika ekonomike janë 8 pika, plus 1 që doli e 9, e rëndësishme janë gjëra ekonomike për kushte të studentëve në auditoret e tyre, dhe më thënë në aspektin akademik dhe në aspektin njerëzor, në konvikte dhe në banesat të tjera ku jetojnë. Unë jam maturant i 93 në Shkodër, Shnaza Juka, gjuhë angleze. Edhe kujtoj atëherë skandalet edhe të merrin e tjerë të qenit konviktor. Dhe kur pyesim tash i bit tanë, vëllezërit tanë, motat tona, për kushtet e konviktit, thonë disa prej tyre janë shumë mizerabël, mungon ujë, ftohet e kështu me radhë, habitem mas 28 viteve përsëri aty ku kemi qenë.
em të meru jashtë masë. Dhe kam folur që përpara ministrisë në ditën e diel me 9 dhjetor. E më tej për ditë pothuajse. Tani pyetja e dytë ishte çfarë po ndodh? Çfarë po ndodh? Sot do bashkova mbas dite. Kam qenë për ditë këtu pothuajse dhe po them atë që po ndodh mrekullia. Përshkruajnë gjithë mediat botërore. Kjo është një protestë paqësore, kërkohen të drejta minimale bazike, studentore, unë jam student master, po i mbështes të rit në bachelor e më radhë, se është një kaos shumë e drejtë, e është zakonshme. Prandaj po na bashkohen gjithë shqiptarët. Dhe tani që rrinë njerëz akoma gjithë natën e gdhin, dhe unë kam gdhi vetë me 13 dhjetor, e pasojmë stafetën tek ata që vinë nesër. Dhe një grup shkon e pushon dhe e vazhdon, qoftë edhe 2 vjet, qoftë edhe 1 person të qëndroj këtu. Kam qenë vetë me 13 dhjetor, vetë i 10. 7 plus 3 adoleshent ose gjimnazist. Sonila, kemi kohë televizive të marrë dhe 2 intervista shkurta, lutem. Shkurt fare të lutem, po? Shumë shkurt. Ju lutem, nga një anë kemi kryeministrin që thotë se ka nisur plotësimin e kërkesave studentëve, nga ana tjetër protesta vazhdon dhe nuk ka ndalur. Çfarë po ndodh realisht dhe çfarë do ndodh nesër me protestën? Atëherë, siç dihet, ne jemi në javën e dytë të protestës. Urojmë që ato që ka thënë kryeministri të realizohen sa më shpejt, sepse rezistenca nuk është as në të mirën tonë, as në të mirën e vendit. Ne na duhet të bojkotojmë mësimin të rrim në kushte në të ftohtë, në këto temperatura të ulta, por as në të mirë të vendit nuk mendoj se është në momentin që ne do shikojmë që fillon të realizohet qoftë gjëja e parë, ndoshta atëherë edhe do na rritet besimi dhe ndoshta do bëjmë një hap mbrapa për të parë çfarë kryeministri do ndërmarrë dhe çfarë do ndodh në të vërtetë. Në të kundërt, unë mendoj sepse gjithë studentët i bashkon një kaos dhe mendoj që protesta do vazhdojë. Sonila, kam një student të Universitetit Politeknik i cili deri në plotësimin e kërkesave ka një thirrje për kolegët e tij, student. Përshëndetje, si jeni? Quhem Franc Ribaj, studioj inxhinieri mekatronike, viti 3. Unë do i bëj thirrje studentëve pasi zotit e Tirana janë thënë kërkesat tona, nuk është më nevoja të përmendim. Ju lutem përveç bojkotimit të mësimit të bëhet dhe bojkotimi i tarifave. Është vetëm në mënyrë që kjo protestë të marrë një shkallë tjetër. Përndryshe, thirrja jonë nuk do të dëgjohet. Për studentët në Vlorë, në Korçë, të cilët mund të kenë filluar mësimin, dhe ata të mjekësisë të cilët janë akoma dhe në Gjirokastër, të cilët janë akoma në dyshim, ju lutem, merrni kurajon dhe të bojkotoni tarifën. Shumë prej nesh janë gatshëm sakrifojnë këtë kohë të jetës në mënyrë që ta ndërtojmë këtë shtet gradualisht, jo me një të prerthike sepse është jashtëzakonisht e pamundur. Ju lutem, merrni kurajon dhe bojkotoni tarifën. Faleminderit. Everest, të falenderoj, natyrisht falenderoj të gjithë protestuesit që ndodhen aty edhe në këto kushte atmosferike, aq më tepër kur ka një ironi edhe në pamjet që ne ndjekim duket atmosfera e festës pas shpinës tuaj, ndërkohë që të rinjt i shoh të revoltuar. Kjo është Tirana e dhjetorit 2018. Everest, faleminderit për punën që ke bërë dhe për lidhjet që realizuam. Ndërkohë, me qenë se jemi këtu te kjo temë, mua më ra në dorë vetëm pak ditë më parë dhe falenderoj Inesin dhe Valmirën nga Qendresa Qytetare, që është një organizatë e rëndësishme e cila në monitorimin e saj lidhur me ecurinë e autonomisë financiare nga viti 2017-2018 dhe për korrupsionin në universitete janë mbështetur edhe nga Fondacioni Friedrich Ebert, apo jo? Por përpara se të vijoj me ju, do doja të dëgjoni të gjithë, unë kam bërë disa gjetje, lutem regjia më ndihmoni që të publiku të shoh. Për shembull, nga ky monitorim dhe vëzhgim i plot, nuk është çështje sondazhi, janë të gjitha materialet verifikuara, të dokumentuara, do më shpjegoj vetëm pas pak Inesi dhe Valmira. Në të 3 bordet e administrimit të universiteteve, janë marrë 3 universitete publike në shqyrtim, do të fillojë anëtarët e caktuar nga Ministria e Arsimit, janë punonjës dhe drejtues të lartë të Ministrisë së Arsimit, Sportit dhe Rinisë, të njohur nga fusha akademike, menaxheriale, ekonomike dhe juridike, të cilët i kanë vendosur vetes së tyre edhe shpërblime mujore që variojnë nga 35.000 lekë në muaj, 40.000 lekë në muaj. Ju në ekran mund të ndiqni edhe pamjet e dokumentuara të këtyre fakteve. Si u menaxhuan parat universiteteve në kategorinë ruajtja dhe sigurimi i ndërtesave, shërbimi i cilin për shkrimin e faturave shoqërohet me fjalët shërbimroje, 600 milion lekë. Si u menaxhuan parat universiteteve? Universiteti i Tiranës përgjatë një viti akademik nuk ka kryer asnjë pagesë për bursa studimi, por ka shpenzuar 45.577.368 lekë për vendimet gjyqësore mbi largimet e padrejta nga puna. Universiteti i Elbasanit rezulton konsumatori më i madh i ujit duke kryer transaksione me vlera që kalojnë 5 milion lekët.
Ndërkohë, në verifikimin që është bërë edhe nëpërmjet sondimit të rinjve, 99% të pyeturve thonë se në konvikte nuk ka sapun dhe letër higjienike, vetëm 1% thotë po. A ka ujë të rrjedhshëm në tualete? Jo, thonë 68%, po thonë 32%. Tualetet në konvikte, 86% thonë se nuk kanë port, 14% thonë se ka port. Është një nga vendimet e shpërblimit mujor për bordin e administrimit Universitetit Aleksandër Gjovani, ku vetë kryetari i bordit ndërmerr një vendim. Kryetari i bordit shpërblen vetë në masën 20.000 lekë, antarët e bordit shpërblen në masën 35.000 lekë, vendim ky ndërmarr nga vetë drejtuesit. Ndërkohë, të 3 universitetet publike, që bëhet fjala i Tiranës, i Durrësit dhe i Elbasanit, janë më larg shkencës dhe më pranë luksit. Nuk kanë shpenzuar asnjë vlerë për nën kategorinë studime dhe kërkime për gjatë një viti akademik, flas 2017-2018. Ka pasur mbi 1 miliard lekë të vjetra shpenzime për rekonstruksione ndërtesash dhe pajisje zyresh. Universiteti i Elbasanit ka bler automjet pranë kompanisë Hyundai në vlerën 76 milion lekë, e përsëris 0 lekë për shkenca dhe studime. E keni grafikun të shënuar. Shërbimet që mungojnë në universitetet publike, interneti i free, pra i lirë, laborator shkencor, biblioteka online, sistem informativ, këshillimi i karrierës, mungesa e kredive studentore, natyrisht dhe mungesa e kartës së studentit. Më pas janë bërë krahasimet edhe me ato që ndodh praktikisht në universitete publike në Gjermani dhe vende të tjera të botës, por gjithsesi në lidhje me Skype do t'i realizojmë më mirë, për të mos thënë që jam habitur edhe me tarifat për shërbimet administrative, ku studentëve përveç tarifave që duhet të paguajnë kur hynë në fakultet, apo edhe tarifat të tjera, duhet të paguajnë. Për shembull, një vërtetim me nota i përkthyer në gjuhën angleze kushton 1.000 lekë. Flas gjithmonë me të reja. Program mësimor i përkthyer në gjuhën angleze 3.000 lekë, program mësimor në gjuhën shqipe 2.000 lekë, vërtetim i thjesht 100 lekë, vërtetim me nota 300 lekë, diploma 2.000 lekë, kështu me radhë. Pra, tarifa të futura dhe të nënfutura brenda një vlere e cila do duhet të justifikonte vetveten edhe për pagesa dhe për shërbime të këtij lloji. Janë të vërtetuara dhe të vendosura të gjitha, e natyrisht ajo që bën më përshtypje është, meqense jemi këtu për të bërë edhe një kontroll të fakteve, apo fact check, siç i thon një term i huazuar amerikan, kur vendimi i numër 288 i datës 21 maj 2018 është e kohë tashmë të jap deklaratën e kryeministrit, sepse është mësuar përmendur sipas tij që vetëm tani është duke mësuar për vendosjen e këtyre tarifave dhe kanë qenë vendime të vetë universiteteve, sidomos ato për kredit, pra për provimet e prapambetura, ja ku është edhe fakti që e vërteton firmën e kryeministrit, ku eksaktësisht pika e fundit thot, studenti cilësuar në bazë të rregullores së institucionit të arsimit lart publik, si përsëritës në një lëndë apo në shumë lëndë dhe vijon studime në vitin pasardhës, i nënshtrohet tarifës së shkollimit për kredite për detyrimet apo lëndët përsëritëse, tarifës vjetore të shkollimit në vitit akademik, në cilin vazhdon studimet e firmosur nga kryeministri Edi Rama. Dhe më pas janë të vendosura të gjitha tarifat, të cilat ju i vut re edhe në ekran, që variojnë nga Universiteti i Tiranës për nivelin e parë studime bachelor nga 25.000 në 40.000 dhe më pas për nivelin e dytë studimit master nga 120.000 në 168.000, gjithmonë ju flas në lekë të reja. Dakord, unë kam tu Inesin dhe Valmiren, lexova pak a shumë për të kuptuar se çfarë ka ndodhur. Ajo që thonë studentët praktikisht është e vërtetuar. Në një përgjigje sa më telegrafike, vërtetojnë të gjithë këto element që ka një dështim të reformës në letër, apo ka një korrupsion të madh që përfshin edhe rektorët dhe dekanët, dhe në një farë mënyrë kjo i ka lejuar dhe kryeministrit të thotë ra kjo protestë dhe u pam. Nisim me Inesin, fillojmë Ines. Okej, në radhë të parë faleminderit për ftesën, faleminderit dhe që lexove gjetjet tona, ato janë publike nga çdo universitet. Ne na është dashur shumë që t'i marrim këto gjetje, sepse disa universitete, po të themi shumica e tyre janë shumë të mbyllura, janë shumë hermetike, dhe na është dashur ndihma dhe komisionerit për drejtën e informimit që ne t'i tërheqim këto dokumente. Edhe pse me ligjin e të drejtës së informimit këto duhet të jenë publike dhe duhet që brenda 10 ditësh çdo qytetari me një kërkesë duhet ja kthejë mbrapsht. Atëherë, pse ka rënë ligji i arsimit të lartë dhe pse këta student kanë bojkotuar mësimin për 13 ditë të rresht? Në bazë të gjetjeve tuaja? Në bazë të gjetjeve tona, patjetër. Sepse universiteti nëpërmjet këtij ligji u dha autonomi. Por që autonomia dështoi, siç e pranoi dhe vetë kryeministri. Pra universitetet u hodhën në treg dhe studentët u bën klientë të tyre. Do shpenzoni, do të jepnin prioritet shkencës, ndërkohë kemi 0 lekë shpenzime për shkencën.
Gjithashtu, ata kemi 140 student të cilët kanë bojkotuar për 13 ditë radhazi çdo fakultet, çdo universitet dhe çdo deg ku ata studiojnë. Dhe sot janë në rrugë. Pra protestojnë për drejtat e tyre, protestojnë për një tarifë e cila nuk ju kthehet në shërbime të cilat mungojnë, si wirelessi, biblioteka digjitale, karta e studentit dhe shumë shërbime të tjera të cilat aty ju nevojitet nëpër auditore. Gjithashtu, ata nuk kanë parë një transparencë nga këto universitete, pra nga qeverisja e universiteteve, që kemi bordet e administrimit. Ku vërem që çdo financë dhe çdo vendim financiar që është marrë nga këto borde administrimi është menaxhuar shumë keq. Nga ajo që ti lexove, ata i kanë shpërblyer vetes duke filluar me 350.000 lekë të vjetra deri në 400.000 lekë të vjetra, që është kryetaria i QMR. Në muaj apo për mbledhje? Në muaj është bordi i Elbasanit, ndërkohë që Senati Akademik i Universitetit të Tiranës merr 200.000 lekë të vjetra për çdo mbledhje. Që mbledhje mund të organizojnë dhe 5 muaj. Patjetër. Ndërkohë që bordi i administrimit të Elbasanit është mbledhur vetëm 7 herë në vit. Dhe çdo muaj merr një tarifë prej 400.000 lekësh të vjetra nga kryetari dhe 350.000 lekësh të vjetra prej antarëve të bordit. Gjithashtu, kemi dhe korrupsionin. Do ta loj ke Valmira, pash dhe të dhënat e korrupsionit, në herë pas here ju lutem ato tabela të shfaqin në ekran, se dua që publiku të shohë me sytë e tyre, përveç dokumentimit të gjithë të dhënave për mënyrën se si është zbatuar cilësisht autonomia financiare, pra ajo e dhënë nëpërmjet ligjit të arsimit të lartë, ka dhe një sondazh, 73% e studentëve pranojnë që ka korrupsion. Po, një studim i dytë i joni, pas monitorimit të këtyre gjetjeve, ishte rreth korrupsionit në universitetet publike. Edhe perceptimi i studentëve rezultoi me një shifër shumë të frikshme, mbi 70%, theksonin se kishte korrupsion në auditore. Çka do të thotë që korrupsioni ishte i formave të tilla ku librat të vetë pedagogëve shiteshin si të detyrueshme brenda auditorëve, ku pedagogët merren në rishfet kundrejt një note më të mirë, domethënë për një përmirësim note, dhe forma të ndryshme ku edhe për një karrierë sa më të mirë, për të marrë një mbështetje nga pedagogët, kërkoni një rishfet, kundrejt këtij rishfeti mund të bëhej një ulje personale për një përmirësim të karrierës së këtyre studentëve. Dakor, Endri, të dhënat enka si solla për të parë cilësisht. Pra, ajo që kuptohet është, pretendohet që me ligjin e arsimit lartë është ofruar autonomia financiare aq shumë e kërkuar nga universitetet. Pikpyetja është çfarë cilësie pati kjo autonomi dhe pse ligji i arsimit lartë nuk arriti dot. Më lër ta shpjegoj pak gjerësisht me që qëllimi është pikërisht ky. Për këtë jemi. Ka në Europë që mas fillimi viteve 90 pati një rrymë për të shkuar drejt asaj që quhet knowledge-based economy, pra ekonomisë së dijes. Po. Ku shumë mbështetës të kësaj ekonomie menduan që universiteti tashmë nuk duhet jetë më universiteti humboldtian që përgatit njeriu intelektual që i shërben shoqërisë, por duhet t'i përgjigjet tregut. Dhe universiteti është në shërbim direkt të tregut. Pra ka nevojë tregu për klasë punëtore e përgatit, ka nevojë tregu për research e përgatit. Tani, influencuar nga kjo rrymë, ndoshta për shkak mungesës përgatitjes, ndoshta për interesa të tjera, kryeministri e ka dorëzuar, pra ka synuar përmes reformës, ta dorëzojë universitetin ke tregu. Po. Pyetja është cili treg? Tregu shqiptar është i kapur. Pra janë krijuar monopole, të cilat nuk lejojnë konkurrencën. Dhe monopolet në mënyrën se si duke të lidhura edhe me korrupsionin, kanë krijuar një kusht ku nuk ka nevojë për kërkim shkencor. Pra Universiteti i Oxfordit nga njëra anë përgatit politika për institucione të caktuara, përfshi dhe qeverinë, nga anë tjetër bërë research për kompanitë që konkurrojnë. Shiko listën e më të pasurve në Forbesit në Amerikë, janë të gjithë që kanë sjellë një shërbim të ri, sepse konkurenca i detyron që të shpikin gjëra të reja. Ku do i shpikin ata? Në universitet, kështu që i çojnë parat universitetit. Në Shqipëri pse duhet një koncesionar i korruptuar që të bëjë research? Ai shkon mjafton i jep lekët ministrit edhe e mbyll të punë. Pra, e ka dorëzuar universitetin tregu, ndërkohë që tregu është i kapur. Dhe ndërkohë që ka bërë këtë gjë, pra e ka lënë universitetin jetim, e ka bërë këtë duke marrë miratimin dhe pëlqimin, ndoshta edhe korruptimin e drejtuesve të universiteteve. Dhe ka krijuar një asimetri të jashtëzakonshme pushtetit. Fakti që drejtuesi i universiteteve japi vetes vetë shpërblim, do të thotë që ata janë jashtëzakonisht shumë të fuqishëm për ta bërë këtë, sepse nuk ka asnjë grup brenda universitetit që mund t'i pengojë.
Ndërkohë nuk ka asnjë ministër të interesuar që t'i pengoj. Dhe edhe reforma. Jep drejt kryeministrit të thotë që unë mund të kontrolloj dhe dërgjegjet e rektorëve dhe dekanëve. Ka përgjegjësi ligjore e para, po e dyta, mënyra se si e bëri reformën kishte edhe para, mori dhe projekte nga organizata ndërkombëtare për të bërë dialog dhe diskutime me publikun. Të gjitha aparat i përdorën për konsulenca, për të blerë dekan, rektor, drejtues universitetesh, të cilët ranë dakord, morën paratë në xhep dhe u bën bashk për të bërë një reformë që i shërben të interesave të tyre. Tani ç'a ndodh? Në momentin që dekani qëndron pushtet, sepse ka lartë mbështetjen e ministrit dhe kryeministrit, poshtë ka bërë një grup të vetën pedagogëve që i ka marrë edhe me lidhjet me partitë politike, ai që do ta pasojë, që do ta vuajë këtë është studenti, i cili përballë me një pedagog të korruptuar, po s'ka çfarë të bëjë se ky pedagogu nuk rrin punë për shkak të cilësisë, ky rrin punë sepse e mban dekani. Dhe këto mbajnë njëri tjetrin. Pra, megjithëse kryeministri përpiqet që tash i bëj studentët të zihen me pedagogët, dhe ne shkojmë të themi, shiko, se këto universitete janë të korruptuara, sepse ka një interes edhe më lartë, vertikal, për t'i lejuar që këto t'jenë vatra të korrupsionit. Dhe problemi themelor këtu është pabarazia e pushtetit. A është normale, unë e kam thënë disa herë, sepse nuk e imagjinoj dot, Shullazi, banda e Shullazit, ka më shumë pushtet se kush bëhet rektor në Universitetin e Tiranës, se sa studentët. Pra, në qoftë se universiteti nuk ka student, nuk është universitet. Dhe problemi është që studentët sot nuk kanë mundësi të zgjedhin rektor, nuk kanë mundësi të zgjedhin dekan. Pra ti e ndrihementorin autonomia financiare në një treg të kapur, në një vend të kapur, në një shtet të kapur, sipas teje nuk është zgjedhje. E para, e dyta, do t'i japësh autonomi, barazo pushtetin brenda universitetit. Nuk mundet, që do thotë, studentët duhet kenë peshën vendimtare për drejtimin e universitetit. Të paktën gjysmë, ta sjeroj pak. Po Jani, më thuaj. Ta sjeroj pak, dhe pastaj diskutojmë. Patjetër. Tani çfarë ndodh? Studentët janë në periferi të vendimarrjes. Këta që janë në krye, kanë dhe krahat e ngrota, këta vendosin tarifat fshehura, këta i keq trajtojnë studentët, këta keq administrojnë fondet që kanë, dhe në fund ditës studenti bën pyetje, po mirë, dakord, unë po paguaj edhe 2 fish, po edhe 4 fish, po për çfarë do shkojnë këto para? Do shkojnë këto para që këta të marrin shpërblime, që këta paguajnë nga 5 milion faturat e ujit, që kush e di e lidhe me një lavazh, që këta kanë marrë hapësirat e universitetit dhe janë bërë gjithë bandat kriminale. Shikojeni, bandat kriminale janë afruar për universitetet dhe marrin llok pa pushteti. Universiteti i Tiranës, hapësira e Universitetit të Tiranës është përdorur për parking makinash. Pra, këta kanë bërë universitetet publike, i kanë bërë private. Kjo është përgjegjësia direkte e kryeministrit. Pra në vend që... Dhe privatet i kanë futur në konkurrencë me publiket? Private janë, po problemi është që i kanë vënë pronar universiteteve publike. Pra universitete që janë ndërtuar brez pas brezi, universitete që janë trashëguar brez pas brezi, universitete që përgatisin të ardhmen e këtij vendi, janë bërë pronar. Dhe këta pronarët sillen aty sikur ta kenë tokën e vet. Mundet do të studenti ta ushtrojë këtë pushtet? Përballë këtij sistemi të kapur, studenti është më i pambrojtur, pikërisht pra, studenti është vetëm votën ka dhe nesër dhe studenti blihet. S'ka votë studenti. Në këtë vend blihen votat, Endri? Për të votuar. Edhe një herë, po nëse dikush ka shumë para dhe shumë pushtet dhe tjetri s'ka asgjë, pastaj sigurisht edhe do ta blej votën ai. Por asimetria e pushtetit ka prodhuar këtë. Po, më fal, Jani, po, direkt tek ty. Jani vetëm një sekond studentit. Se kemi kohë plot. Lidhje me rëndësinë e votës studentit në lidhje me dekanin dhe rektorat. Një ndër pikat është që nga 10% merret 50% parasysh vota e studentit. Studenti mund blihet, po jo 4000 student. Është shumë më e thjeshtë manipulohen 30 pedagog në mënyrë që të zgjedhin një dekan dhe një rektor sesa të manipulosh 4000 student. Lidhje me protestën, me dialogjet që po kërkohen. Një ndër arsyet se studentët nuk pranojnë dialog është një situatë e tillë ku zëri studenti nuk merret parasysh. Jemi student, fakultetesh, ka juridik, inxhinier, artet, ku janë mjaftar të akumulojnë probleme dhe gjenë zgjidhje për pikat. Studentët kërkojnë besim. Studentët kërkojnë përkraje, prandaj janë ngritur nga pakanalësit. Pra keni krizë besimi tani? Jo, neve jemi... Si fitoni ju krizën e besimit në një komunikim, nuk po i vë emër dialog, por në një komunikim me kryeministrin? Neve nuk kemi krizë besimi, sepse neve kemi 15 ditë, pak në fakultetin im, që bën dialog në mënyrën e tij. Neve bëjmë thirrje kryeministrit, ai nuk na e përgjigje. Ky është një dialog, thjesht nuk është pozicioni gjeografik i njëjtë. Ai kërkon një dialog në një vend. Zërsisht dakord, 20.000 student mblidhen, bëjnë dialog, pasi të kemi 8 kërkesat. Dialogu është vetë protesta. Studentët po kërkojnë realizimin e 8 pikave, presin përgjigje. Vetëm kjo do të mund të thyen tek krizën aktuale të besimit. Po, ky është fenomen i ri politik. Pra, ajo që po ndodh është që mas 28 vitesh
studentët të parët e kanë kuptuar, po sigurisht edhe duke qenë më të lirë se sa kategoritë tjera sociale, kanë kuptuar që nuk i duhen më përfaqësuesët. A mund imagjino vetëm 2008-ën, 10 vjet më parë, që të kishte kaq shumë studentë që protestojnë, dhe të mos kishte një deputet të majorancës që dilte kundër. Edhe për arsye pragmatiste që duruante pushtetin. Po ata kuptojnë sot që deputeti bëhet deputet sepse e bën kryetari i partisë. Patjetër, listat e mbyllura. Edhe e humb atë listën, e humb pushtetin prej kryetarit të partisë. S'ka asnjë lidhje me elektoratin. Këta kanë parë që sa herë që negociohet, del një grup, shkon atje, bën pazaret e veta dhe pastaj këta zihen me njëri tjetrin. Njëta gjë blen, kjo është një vend pa sindikata, pa studentë kanë arritur dhe thonë që, ore, jemi në 2018-ën. Kemi teknologjinë online, nuk kemi 1912-ën që të çonim delegatat ne. Ne kemi mundësi në kohë reale, e para të informohemi, e dyta të komunikojmë me kryeministrin, çfarë pengon kryeministri, në kohë reale të komunikojmë me të gjithë, pse duhet zgjidhë një përfaqësi. E para, e dyta, siç e tha edhe studenti. Por dialogu bëhet përmes telefonit, dialogu bëhet përmes internetit, dhe dialogu është ekzistent. Këta kanë 8 kërkesa, ai thot, unë i pranoj, që do thot i kupton se cilat janë 8 kërkesat, bëj. Duaj një përshkallëzim të ai për të shkuar deri aty sepse disa janë radikale, janë po dhe më pas Asimja. Njëherë, bie dakord me gjitha çfarë thanë parafolësit për ta përforcuar me gjithë pa përjashtim. Më lejo një fjali për procesin e dialogut dhe pastaj të them disa gjëra për ligjin. Nga e marta e kaluar kur këtu kanë thritur 20.000 studentë, jo dialog, jo përfaqësi, jo negociata, çfarë ka ndryshuar? Asgjë. Thjesht kryeministri është bërë ditë pas dite më i dëshpëruar, më karagjoz, dhe mund them dje dhe sot është bërë një grabitqar i dëshpëruar. Gjithë këto tryezat janë thjesht një fars. Tani të vi tek ligji. Jam dakord me kolegun, por duhet të theksoj që ligji njëherë nuk jam dakord me faktin që nuk është kundërshtuar. Në kuptimin më besoni, është ligji më i kundërshtuar të paktën në këtë historinë e 30 viteve. Nuk ka patur asnjëherë tjetër aq shkrime në shtyp kundër një ligji, aq pedagog të përbashkë, edhe pse të ideve të ndryshme ideologjike, aq student përbashkë, nuk ka patur kur një reagim të këshillave të fakulteteve, çdo këshill fakulteti, veçanërisht në Universitetin e Tiranës, jo rektorët dhe dekanët, këshillat e fakultetit kanë mbajtur qendrime dhe janë publike dhe sot dhe gjenden. Veçanërisht për shembull këshilli i fakultetit juridik ka mbajtur qendrimin më serioz sepse ata duke qenë të drejtësisë njohin dhe aspektet kushtetuese dhe kanë paralajmëruar që ky ligj është antikushtetues dhe do dështojë. Tani çfarë synonte ligji? Ligji synonte ta thellonte edhe mëtej atë degenerim të universitetit që është privatizimi i tij, tregtarizimi i tij. Që filloi që me masivizimin 2005-ën. Duke vetëm ligj përmenden 5 lloje tarifash, tarif regjistrimi, tarif aplikimi, tarif shkollimi, tarif studimi. Përmendet kredia studentore. Dhe gjithë ky tregtarizim çfarë do të thotë? Që universiteti duhet i sigurojë parat nga studentët dhe buxheti i shtetit të japi gjithmonë më pak para për universitetet. Tani një nga pikat është që ne kërkojmë që studentët kërkojnë që të rritet buxheti për që mos të jetë nëpërmjet tarifave. Po, çfarë është tjetër thëmbra e akilit e ligjit? Është kapitulli 11 që nuk është prekur shumë protesta, që është krijimi i universiteteve të pavarura. Që do të thotë universitetet ish universitetet private mund të shndërrohen në institucione jo fitimprurse dhe automatikisht marrin fonde nga buxheti i shtetit. Në fakt edhe me ligjin aktual ato ishin si jo fitimprurse, por në realitet dakord, për ky është thelbi. Sillen si administrator kompanish biznesi. Tjetër ka të bëjë me autonominë që ju e përmendni, që në fakt mendoj që është një çik abstrakte në Shqipëri. Si ta kuptojmë? Kemi bordin e administrimit, që bordi të jetë me shumicë nga universiteti, sot e ka vetëm Universiteti i Tiranës. Ka 7 antar, 4 i ka Universiteti i Tiranës, 3 i ka shteti, le të themi qeveria, ministria, është dhe në kryetari i bashkisë. E vetmja mënyrë që të ketë 4 me 3, që do të thotë të jetë më autonom universiteti nga pikpamja financiare, është që financat universitetit këtij siguroj vetë. Por jemi në Shqipëri, duhet ta njohim realitetin. Nuk kemi vend që prodhojmë patenta, kërkim shkencor në nivelit global, që do të thotë që e vetmja mënyrë apo 99.99% e vetmja mënyrë që universiteti sigurojë të ardhurë janë tarifat e studentëve. Studentët janë klient pedagogut, janë kthyer në bankomat. Tjetër që ka të bëjë me votën e demokracinë, jam shumë dakord me studentin, madje ka menduar këtë ditë. Jo 50%, po 100%. Pse? Jemi shndërruar, nuk ka zgjedhje më të shëmtuara se zgjedhja universitet. Nuk është vetëm presioni, bëhen favore, grupi është shumë i vogël, por të votojnë studentët. Janë 140.000 studentë, do paraqiten kandidatët, do kenë si vit, është e pamundur që të korruptohen, siç e tha studenti, të korruptohen kaq shumë njerëz, dhe është gjithashtu e pamundur që t'i ofrohen favore kaq shumë studentë, se ndodh që në universitet u ofrohen edhe favore pedagogëve për të votuar, ngritje në gradë apo ku diun. Këtu është problemi në një korruptim të përbashkët. Prandaj gjithë dhe
gjithë thelbi i protestës, aty është fantastike të lexohen pankartat. Gjithë pankartat mund të përkthehen kërkesa, nuk mund të themi 8, 9, 10, 100 kërkesa. Vështirë është, kjo është dhe frika e kryeministrit. Jo, gjithë, po jo, thelbi i gjithë Më fal, sot kishte nxjerr biznesi i vogël. Jo, thelbi është kjo, që gjitha do kërkesa i bashkon një gjë vetme. Anulimi i ligjit të arsimit lartë. Pra duhet abrogimi i ligjit të arsimit lartë. Absolutisht, po bërja një ligj të ri në mënyrë demokratike, nuk ka qenë as pak demokratik komisioni i emëruar nga kryeministri herën e kaluar 2, dhe natyrisht shteti duhet marrë përgjegjësi financiare për të rritur buxhetin për arsimin në përgjithësi dhe arsimin e lartë në veçantë. Dakor, ne do ndalemi vetëm për pak publicitet për të rikthyer. Regjia më thonin nëse mund të jap tani vetëm pak pamjet e konvikteve apo menjëherë pasi të kthehemi nga reklama, sepse dua të bëj edhe një citim të vogël të kryeministrit në lidhje me faktin se sa i paditur ka qenë. Do presim vetëm pak çaste. Janë pamjet shumë të vështira që ne kemi siguruar nga konviktet. Ka një lloj më vjen informacione nga studentët, më konfirmoni kush është konviktor? Po? Urdhëro? Direkt pas reklamës, do flisni që gjithë se kemi kohën e domosdoshme. Shikojni pak pamjet e realizuara, janë shumë vështirë sepse tashmë nëpër fakultete pothuajse kanë bërë të pamundur monitorohen gjatë gjithë kohës të rinjt që arrin që të regjistrojnë edhe pamjet si thua. Qëndroni me Ora News.
Jemi me Ora News, ora e lajmit të fundit në këtë forum të hapur ku po diskutohet lidhur me protestën e studentëve në thelb me fakt nëse ka rënë apo jo efektivisht ligji i arsimit të lartë, pavarësisht se nuk ka asnjë reagim në lidhje me këtë nga ata që janë përgjegjësit kryesorë hartuesit, strategjistët e saj dhe ata që në fund të ditës mund vendosin edhe për ta abroguar për të ardhmen e protestës dhe për faktin nëse jemi në fund të një periudhe tranzicioni. Tani më shkruan jemi në kohë reale, më vjen të shumë që po na ndiqni, më vijnë të gjithë informacionet, dhe me të drejtë, shumica e teleshikuesve kanë vënë re që flamuri që është i vendosur aty. Djali, hajde me mua, hajde të lutem, hajde, të këtu gjërat bëjnë live me transparencë, ne nuk jemi si bordet e administrimit që nuk janë transparent. Tani, djemt, mikrofonin, kush mikrofoni? Mikrofoni. Ta sqarojmë publikisht këto flamur ma sollën studentët e ardhur në studio. Nga ka ardhur? Atëherë, unë jam nga Universiteti i Shkodrës, Fakulteti Juridik, dhe kam sjellë flamurin që në ka shoqëruar në protestë. Në fakt, unë do ta bëj shpjegimin edhe pse e kam sjellë, sepse kjo është fitoria jone e parë, protesta jone, domethënë me simbolet kombëtare. Nuk është problemi me simbolin. Problemi është se që nga dhe jurist, ke shkelur kushtetutën. Në këtë moment je ngelës siç thot kryeministri. Okej, do të dalë edhe aty. Fitoria jone e parë si student është që ne kemi protestuar dhe kemi rrit dinjitetin kombëtar, sepse ne na kanë akuzuar se nuk jena të aftë për mu organizu, nuk reagojmë në asnjë mënyrë, nda bëjnë çfarë do lloj padrejtësie, ne nuk reagojmë. Por në fakt ja që ngrihemi, organizohemi dhe bëjmë edhe protesta të tilla, të cilat tani njerëzit kuptojnë që të protestosh për drejtat tuaja nuk është më turp, por është dinjitet edhe krenari kombëtare. Absolutisht. Ndërsa për pjesën e flamurit. Flamuri ka diçka, domethënë, te pjesa gojës, shqipoja, domethënë është pak e deformuar mall kinez. Atëherë, do bëjmë një marrëveshje. Flamurin e kemi në zemër dhe është yni. Që nga ky moment, meqense kam kërkesat e teleshikuesve, që ti të mos ngelesh dhe ta nisësh karrierën tënde të juristit me një shkelje të fortë kushtetuese, se nuk kemi as gjykat kushtetuese dhe kjo të shpëton, por në flamurin do ta heqim. Dakord, dhe ndërkohë mund të mbajmë flamurin e dur që kemi pas. Patriotizmi shqiptarëve nuk do të matet dot nga... A mund të jap pak shpjegimin? Jepi. Do të thënë, ky është mall kinez i cili është deformuar, do të thënë, simboli kombëtar. Edhe në fakt është e gabuar, por ideja është këtu, është faji edhe i kryeministrit tonë që çdo kanon një mall të tillë. Endre sistemin. Ndoshta është për fajin, se edhe këtu fajin e ka kryeministri. Edhe kryeministri ne kemi mall kinez. Dakor. Falenderoj. Për të rikthyer Hasimja. Ligji i arsimit lart. Po. T'ja kaloj vetëm një moment, Ermali dhe direkt e këtë. Ka rëndësi apo do të ndërhysh? Jepi se kam dëshirë të flasësh, se ta shoh energjinë. Pa fol një herë. Atëherë, doja të diçka, ka 28 vite që në çdo studio po bëhen vetëm analiza, qoftë për arsimin, qoftë për ekonominë. Pse nuk po bëjmë Se nuk po bëhet diçka për studentët drejt për drejt, nuk po na dëgjohet fjala askund. Kryeministri do dialog. Ne jemi këtu dhe vetëm po dëgjojmë. Këtë do kryeministri të flasi edhe ne të dëgjojmë. Çfarë dialogu do bëj kryeministri? Unë nuk kemi dialogut dhe kjo që po bëjmë ne tani, nëse kryeministri e vendos gjeografikisht të shkojnë në për auditore, ju vini dhe ju hapim dyert si media për të folur, sepse ka patur edhe ankesa për mënyrën se si media e ka mbuluar këtë protestë. Është edhe kjo një formë dialogu? Nuk është formë dialogu, sepse ai ka bërë monolog me veten e vet, nuk ka bërë dialog. Deri tani studentët nuk kanë folur. Ose kanë pas frikë ose kanë ndaluar. Çfarë do doje nga kryeministri i vendit? Nga kryeministri dua të plotësoj 8 kërkesa, nuk ka dialog. Pas 8 kërkesave, do të ishit të gatshëm të uleni dhe për diskutuar mënyrën se si duhet të procedohet për një ligj të drejtë? Nëse ai plotson po, atëherë ka dialog. Ama ka edhe diçka, për sqaruar pjesën e dialogut. Si mund të bësh një dialog me studentët, kur ne jemi në bankat e shkollës akoma, nuk jemi as ekonomist, as jurist, as arkitekt, as inxhinier. Nuk marrim vesh as nga ligjet, sepse nuk jemi të formuar 100% që kryeministrin ta shpjegojë ne si ato 8 pika do plotësohen. Ai të marri specialist për dialog, po jo studentët për dialog. Studentët duhet t'u japi zgjidhjen dhe jo t'u kërkojë dialogun, sepse normal studentët nuk marrin vesh asgjë. Nuk do kuptojnë asgjë nga kryeministri, se do filloj e do flasi vetëm me fjalë ligj, ku di unë çfarë fjalësh flet ai se ai. Dhe kur flet një kryeministër për ligjin është një lajm i mirë në Shqipëri. Ato fjalë duhet ta bëjmë me specialist, jo me student. Po, ndërkohë, Hasimja, meqense jemi këtu dhe më lidhet vajza mirë edhe me ato që po diskutonim. Praktikisht 8 kërkesat e studentëve, edhe në rast se plotësohen, janë një abrogim de facto i ligjit të arsimit të lartë?
Ligji i arsimit lart nuk është realizuar, implementuar i gjithë, në pjesën më të rëndësishme që ka qenë dhe më e debatuar nuk është prek fare. Më është lënë pas batu. Pjesa tjetër pastaj është kjo pjesa kryesore që ka të bëjë me pjesën e organizimit të universiteteve, pavarësinë, autonominë, pavarësinë jo pa autonominë etj. Ajo pastaj problemet që dalin, që thuhen dhe kanë përshtypjen që nuk ka opozicion kundërvënie ndaj atyre, dhe janë probleme që konstatohen edhe duket që janë reale, domethënë gjithë ato që pam, korrupsionin, abuzimet etj. Dhe sigurisht pjesa e këtyre fondeve të mos abuzoheshin, kuptohet që do të shërbenin për rritjen e nivelit të universitetit. Ka gjasa që sado lek të investohet në arsimin shqiptar, prapë të mos duket te pjesa e cilësisë. Sepse çështja e arsimit nuk është vetëm çështje lekësh, mund të hedhësh lekë sa duash, po edhe mund mos funksionojë. Për të dhënë një shembull, Vietnami harxhon 5-6 herë më pak se sa Shtetet e Bashkuara për student. Thënë për student, jo si buxhet në vlerë absolute totale. Dhe nivelin e arsimit e ka 3 herë më të lartë se sa Amerika. Amerika shpenzon shumë më tepër për student, por ajo se çfarë nxjerr si produkt është shumë më i ulët. Do të thënë, problemet nuk janë thjesht probleme buxheti, janë probleme më të mëdha se sa kaq. Do të thënë, megjithatë kjo mund të jetë temë pasaj për emisione të tjera, meqense tu fokusua. Në moment u është hapur një debat publik, nuk është hapur mes kryeministrit dhe studentëve, po tu fokusuam ke disa probleme që janë reale, që ekzistojnë, ne dimë shumë gjithë etj. Domethënë kjo është ajo pjesa për këtë. Një gjë që është shumë e rëndësishme në raport me protestën, dhe që më duket gjëja më pozitive është ajo që tha dhe djali më përpara. Apo djali po. Endri? Jo. Më fal. Ameli. Okej. Dhe gjëja më e rëndësishme është kjo që më në fund u dha një lloj mesazhi që shqiptarët, unë kam qejf të shoh studentët si qytetar shqiptar rreth parë, jo thjesht si student, nuk durojnë në pafundësi, por çohen edhe reagojnë. Çështja pastaj se sa bijem dakord gjithë me të 8 kërkesat me 7, 5, 6 apo etj. Pastaj është diskutim në vete që ka është shumë i gjerë. Por gjëja më kryesore që më duket është pikërisht kjo. Ka një gjë pastaj që duhet pasur parasysh mendojnë nga studentët, nga ata që kanë protestuar dhe do protestojnë. Njerëzit që i mbështesin shumë, i mbështes edhe unë fakt, edhe pa qenë 100% dakord me ato çfarë kërkohen, shpresojnë në një farë mënyrë hipokrite madje, që studentët marrin përsipër të mbajnë kryqin edhe për pjesën tjetër të shoqërisë, në kuptimin që të marrin dhe të protestojnë dhe të nxjerrin shërbesin një lloj valvure shkarkimi për të nxjerrë edhe zhgënjimin, dëshpërimin, pakënaqësinë e qeverisjes në përgjithësi. Edhe pjesë e një dështimi të sistemit në tërësi, sepse në fund të fundit ky studenti që ka pamundur paguaj tarifat ka një prind të varfër dhe të papunë. Kjo shkon në një zinxhir. Nëse prindit do kishin mundësi, Shqipëria do ishte vend shumë i pasur, ato tarifa nuk do dukeshin qesharake. Për shembull. Më fal Ermal, ne do të shohim në pjesën e fundit të këtij programi, do të jap vetëm një shifër për barazinë. Madje nëse keni grafikun mund ta kem edhe që tani. Dhe është shumë interesante kjo gjë, se kur marrim që të bëjmë krahasimin ta bëjmë me shifra. E di që kryeministrit nuk i pëlqen shumë vërtetimi me fakte i gjërave, po kjo vlen shumë. Grafikun pak të pabarazi, sepse po të shohësh edhe në raport me rajonin, shikoj pak treguesit, se si aksesin për në arsim në familje varfra e kanë vetëm 1%. Shikoj në Shqipëri. Dhe nga të pasurit 59%. Tani mund shohësh Bosnjë Hercegovinën, Kroacinë, Maqedoninë, Serbinë. Pra vetëm 1%, dhe këto janë të dhëna të përpunuara nga Friedrich Ebert, por që janë marrë nga indeksi global i matjes së pabarazisë. Kjo është publike. Pra kjo që ndodh në Shqipëri, sado që ne mund bijem dakord, mund mos bijem dakord kërkesat e tjerë, por fakti që vendi më i varfër në Europë sot, me atë lloj buxheti, vetëm 1% e familjeve të varfra kanë akses në arsim, krijon një rreth të mbyllur. Po flitet për arsimin universitar aty, e parë. Dhe është e gjitha. Dakord. Jo, po mirë, janë të lidhura gjërat, se ne. Dakor, patjetër. Është në kontekstin e vendit më të varfër të Europës. Duam ne, kjo është situata. Po. Domethënë, dhe për të kthyer tek ajo që po thoja. Okej, se më njoftojnë që na shohin njerëzit dhe duan të ndërhyjnë. Vazhdo Ermali, sa të mbarojmë? Kam një ndërhyrje. Po, habe. Okej.
Forum është. Forum është. Ja, një moment më thonë, Inida Gjata është një mike e vjetër e medias, por që prej kohësh jeton në Gjermani, një vënd që është marrë shumë në referenca, si nga kryeministri i shkuar, kur ne krahasoheshim meritjen ekonomike me atë vënd, si nga kryeministri aktual që na kujtojnë që 60% të taksave ju merren nga paga, kështu që nuk mund të bëhen krahasimet lidhur me 5% buxhetit që duhet shkojë për arsimin me një vend ku taksat nuk janë në atë nivel. Inida më kërkon linjën dhe do të ndërhyj. Inida, më thuaj. E kemi lidhje? Dakor, jam duke përdorur. Mali mbaroi ide ndërsa të lidhem me Inidën se do të hyj për replikë, më ç'kupton. Kjo është që po thoya, domethënë në fund njerëzit që gjithë ata që kanë përshtypjen që shumica është shqiptar, shumica. Besoj një shumicë e konsiderueshme e kanë mbështetur, shpresonin pikërisht të lloj gjëje që studentët bënin paka shumë në një farë mënyrë miniaturë, se nuk është një njëjti kontekst dhe njëjta sfidë, atë që u bë në 90-ën. Në 90-ën studentët kur dolën, pavarësisht preteksteve të para, nuk dolën thjesht për problemet e konvikteve, ato që u shpallën fillim, por kishin një barë shumë më të madhe. Dhe në fakt dhe prandaj dhe u mbështetën nga njerëzit. Prandaj dhe gjithë populli i Tiranës, çdo mbasdite ishte te studentët, mbaronin punën dhe shkonin atje. Pse rada ishin studentët të qartë, fillimisht që donin të ishin... Problemi i studentët se rada është problemi strukturës sociale, pra atëherë ishin fabrikat, edhe njerëz ishin organizuar, sot nuk i ka qenë pak më ndryshe, se studentët dolën dhe kishin një lloj vetëdije, le të themi më përgjithshme. Jani, mund të ndërhyjmë, jemi në forum. Jemi në forum, nëse jeni dakord me idetë. Ndërhyj, Jani, i vetëm një moment. Kam një çështje tjetër që lëvizja e 90-s nuk duhet më keq kuptojnë studentët sa epoke ka një ndikim të vogël historik se sa kjo e sotme, ose të paktën kjo është shpresa ime. Pse? Sepse Ferra e kishte marrë Ferra uradën, le ta themi. Në Shqipëri komunizmi do binte, ishim i vendi i fundit në kabin lindor, Ceaușescu një vit përpara u vra. Studentët duhet ta themi që ishin shtresa më e privilegjuar apo jo në atë kohë që vinin në universitet. Në këtë kuptim, ata shumë mirë bën. Por sot shtrohet pyetja, në këtë kontekst politik, kush mund të përballet me sistemin e krimbur ekonomik? Kush? Në qoftë se përgjigjja vjen nga kjo lëvizje studentore, atëherë mendoj që kjo është shumë herë më e rëndësishme për Shqipërinë se sa lëvizja e 90-s. Ermali thotë që është shumë pesh. Po Jonila. Unë është njësoj si të krahasosh mollat e darta, domethënë nuk ka kuptim. Jo, është si të krahasosh piramidat e Egjiptit me një kuti shkrepse. Që themi ndërgjigje, rrëzimi i komunizmit, një regjimi totalitar, barbar në Shqipëri nuk ka pikën e krahasimit me çfarë do lloj gjëje që kanë ndodhur në gjithë kohrat e mëvonshme. Jo për rrëzimin. Domethënë, sepse njerëzit s'kishin bukë. Po student, unë kam qenë 14-15 vjeç. Po dhe unë 12 dhe më kujtohet. Po, dhe babai im tani më që më ndërprerve, vetëm ju duhet më keq kuptoni, nuk thash që unë them që studentët nuk e rrëzuan studentët sistemi. Sistemi thash do binte me student pas student, një muaj më vonë, një vit. Jemi në farazie totale për shprehjen. Sonila, më fal. Sonila, a mund të flasim për protestën, ju lutem, edhe për studentët dhe jo për analizat e arsimit, analizat e ligjeve, edhe për rrëzimin e sistemit? Nuk kemi për rrëzim sistemi. Kemi tjetër protest, tjetër qëllim. Tani po bëjt një analizë për arsimin, për buxhetin arsimor. Ti dëgjoj për protestën. Protestën, pra atë jemi këtu. Edhe nuk po jepet fjala asnjë. Si e ke emrin e dashur? Vjosana. Vjosana, në fakt unë për ty kisha të ndërhyjmë, por pastaj u kthye tek komunizmi. Ti ke shumë të drejtë që kërkon ta kthesh, po themi, gjithë të debatin tonë këtu edhe bisedën tonë këtu aty ku juve ju dhëmb, ja? Pra pikërisht tek problemi juaj, për atë jemi mbledhur, po nuk është aq e lehtë, sikurse e them më përpara, në mënyrë të pavetëdijshme mbase, ti the një fjali shumë interesante. Thej që ne çfarë do bëjmë, çfarë do dialogojmë ne, pra çfarë lloj dialogu do hapim ne me kryeministrin, kur nuk jemi të përgatitur mjaftueshëm për ta përballuar atë. Pra ti në mënyrë shumë realiste, pe mangësinë e parë, pasi kur ju nisët sa gjëje, ju nisët me një, po themi, eufori dhe shumë mirë që e bëtë, është ajo që ju ja jep një lloj adrenaline që ju ja jep mosha, dhe pak këtë nuk do kishte nisur as protesta dhe as një lloj ndryshimi nuk vjen pak këtë, që ju nisët, ju futët detit me këmbë. Dhe tani keni arritur në atë momentin që ti e the shumë mirë, që ju duhet ndim në artikulimin e kërkesave tuaja. Disa prej tyre janë të drejta, janë gjitha të drejta, po disa prej tyre janë të realizueshme me njëherë, disa prej tyre nuk janë. Por në thelbe, gjitha jo që ne po bëjmë këtu është, po ju mundsojmë juve dhe kontekstin, Vjosana. Pra po ju mundsojmë juve dhe kontekstin e protestës suaj. Pasi si që shikoni, një protest pa tjetër, ajo që po ndodh sot, nuk ka krahasim me atë që ishte atëherë. Ajo që ishte atëherë ishte një moment tjetër historik. Shumë i madh dhe shumë i rëndësishëm për Shqipërinë.
Ajo që po ndodh tani është momenti dytë historik për mua dhe i kthemi asaj tezës që e kishte moderatorja në fillim të emisionit, është momenti dytë historik pas rënies së sistemit. Tani kemi, nuk ka rëndësi nëse është fundi i tranzicionit apo jo, por kemi për herë të parë fal jush dhe ju do hyni në histori për këtë. Nuk jam dakord me kolegun tim shumë të mirë Asimja që thotë i shoh studentët si qytetar, do që ta ulesh pak rolin e tyre. Po e ngrej, nuk po e ngrej, ka pritshmëri për studentë shumë të larta. Sepse qytetarët e tjerë nuk është se po i bashkojnë kaq shumë, po e mbështesin nga lart, dhe ky është një moment historik që këta të rinj do hyjnë si të rinjtë e dhjetorit 2018 në histori. Për çfarë? Sepse për mendimin tim dhe kjo është diçka shumë modeste, do me mendimi im, unë nuk marr përsipër këtu që të bëjnë një shkencë madhe, por për mendimin tim ajo që keni ju të veçantë nuk është artikulimi i këtyre gjërave. Artikulimin tuaj e kam parë në auditor. Kam një kohë gjatë që jam mësim. Kam parë edhe të zgjedhurit tuaj në këshillet, po themi studentore që ne kemi pasur, të cilët në fakt në vend që të flisin për problemet tuaj që kishit aty, janë bërë palë me dekanët ose me të tjerët, duke u shërbyer partive politike dhe ju e dini shumë mirë këtë. Nuk është se s'keni pasur përfaqësues në fakultet. Ka kanë bërë presion atyre. Në fakt se dua dal diku. Pra, e kemi parë këtë gjë, por ajo që po bëni ju sot ka më tepër rëndësi për mua, në fakt edhe duke i dëgjuar këtë, më tepër rëndësi për diçka tjetër që po ndodh në Shqipëri. Ju jeni brezi parë pas 90-s që po e fusni përpjekjen tuaj dhe protestën tuaj në një luftë ideologjike. Dhe në thelb protesta juaj, dhe kjo është shumë interesante, edhe për kryeministrin dhe stafin e tij dhe për qeverinë sot, protesta juaj duhet parë si një serum në fakt që do mbajë në jetë Partinë Socialiste. Më lini ta shpjegoj këtë gjë se si e kam ndërmend. Pra ju po tregoni, unë po shoh tani këtu, sidomos pas kësaj proteste ka shumë mundësi që të lindi ose të zhvillohet ose të krijohet një lëvizje ose një parti që do të ishte një parti e majt, mbase pak radikale e majt, por në dallim nga qeveria dhe nga Partia Socialiste që ne kemi dhe nga qeveria që është e majt dhe në fakt sikur se i shikoni të gjitha këto gjëra, gjitha këto reformat, i ka bërë super të djathta. Po flasim për një qeveri e cila vjen është historikisht po. Këto neoliberale kështu do thotë që se keni haberin fare se çfarë do thotë liberale. Kemi një Parti Socialiste. Jo, nuk është fare, nuk është fare. Po ngatroni një kronik kapitalizëm, sepse jeni dhe pedagog, janë koncepte bazike, fare. Ajo që do dali nga kjo është një lëvizje radikale majt. Është e majt Partia Socialiste, do ta më thuaj. Që në fakt liberale është e majt? Fare. Partia Socialiste është një parti populiste që s'ka fare bazë ideologjike. Fare ideologji dhe janë këta të rinj tani që do ta nxjerrin atë jashtë loje. Dhe për këtë ju jeni shumë të rëndësishëm. Energjinë elektrike kush e psoi? Reformat e qeveria duhet. Jurila, po s'kam mbaruar. Pasi kjo pastaj kjo të shpresojmë që kjo do të sjellë dhe lëvizje të tjera mbase, dojnë që këtu të vendoset një luftë ideologjike, se nuk e kemi pasur. Tu kemi pasur, po themi qeveri dhe parti dhe njerëz si futen në parti pa pas një ideologji të qartë. Ne kemi këtu të rinj, jo të gjithë e kuptojnë këtu se çfarë janë politikat publike, të majta, të djathta, çfarë është e majta dhe e djathta dhe s'ka rëndësi. Po ne që analizojmë nga jashtë, dhe pse ata nuk duan të shohin. Kuptojmë se çfarë është e majta dhe e djathta, të lutem, dhe morëm shumë kohë duke hyrë, domethënë duke bërë krahasimin e dhjetorit parë me dhjetorin e dytë. Ne jemi këtu për një arsim cilësor dhe tha dhe mirë Ermali, dhjetori i parë ka qenë komplet një gjë shumë tjetër, ama edhe dhjetori i dytë do të mbahet mend shumë më shumë se dhjetori i parë, sepse gjithçka vjen nga arsimi. Ne jemi këtu vetëm për një arsim cilësor dhe as për rrëzim qeverie, as për rrëzim ligji. Ne duam 8 kërkesat dhe pastaj do dialogojmë. Në qoftë se kryeministri është dakord që të bëjmë një ligj të ri me dialogun tonë ne e bëjmë, por nuk kërkojmë rrëzimin e ligjit, as rrëzimin e kryeministrit, as të sistemit. Dua të shtoj edhe diçka që na kërkuat, thotë që kërkojmë ndihmë ne tani, sepse jemi futur domethënë me adrenalinë dhe tani kemi ngecur. Ne nuk kemi ngecur, ne jemi më të bashkuar se kur dhe ne e vetmja ndihmë që na ofrohet të zgjidhet nga kryeministri dhe nga qeveria. Ndihmat e tjera mund të jenë thonë morale, por ama askush nuk na jep një zgjidhje përveç se kryeministri. Në debatin e tij ishte shumë i kujdesshëm të pranonte që një nga kërkesat tuaja dhe më e rëndësishmja, rritja e buxhetit të arsimit me 5%, do të thoshte një ndryshim total i filozofisë. Është premtim elektoral, dhe në qoftë se premtimet elektorale. Kërkesat tuaja nuk mund të realizohen në mënyrë a priori, sot për herë të parë pranoi kryeministri. Pra, në dialog, nëse do hyjmë që të bëhen në mënyrë të përshkallëzuar për të shkuar deri atje, sepse prishin ato balanca. Ne do shohim detejin në qoftë se premtimet elektorale të kryeministrit bëhen sot dhe për të mbajtur pas 80 vjetësh, nuk e di domethënë. Ti dëgjove përgjigjen e kryeministrit cila që. Por ne jemi këtu për ato 8 kërkesa. Në 2017 e ka marrë votën nga shqiptarët
por qeverisur pavarësisht mos përmbushjes së premtimit për... Ne nuk do të ndalojmë vetëm nga dialogjet ose nga analizat që bëhen nëpër studio dhe që shoh që shumë jo për këtë, për shumë vende tjera bëhet që për të thënë jo ligji, jo neni. Ne nuk jemi këtu për ligje dhe për nene. Ne kemi artikuluar shumë mirë 8 kërkesat, i kemi artikuluar shumë mirë 8 kërkesat dhe kryeministri Rama është dakord me ato 8 kërkesa dhe ka thënë që ato i prekin të gjithë studentët. Ne duam që të diskutojmë për pikat dhe të flasin më shumë studentët, po flitet shumë për ligjen dhe për rrezimin e sistemit sa që jam shumë e qartë, se për mua kjo është e rëndësishme të dëgjoj çfarë doni. Kjo është e rëndësishme. Më thoj djalja të lart? Mendoj që protesta na ka mësuar diçka shumë të rëndësishme. Protesta ka filluar me një kërkesë bazike fare, anulimi i një VKM-je, që është gjëja më e thjeshtë e mundshme. Ka evoluar në 3 kërkesa, në 4, në 8 dhe sot flitet për diçka shumë përmbajtësore. Sot flitet për ligjin e lartë që është ombrellë e gjitha problemeve në universitet. Nesër do flitet për një reformim të thellë universitar që kam përshtypjen se kjo protestë na ka futur në një cikël jehona e cilës do ngjohet ndër vite. Në kuptimin që me anulimin me artikulimin e studentëve që po bëhet në vazhdimsi, duke arritë te anulimi i ligjit, ne po arrijmë në një stad ku demokracia drejt për drejt e studentëve po fut në një cikël të ri gjithë universitetin dhe po jep leksione demokracie dhe leksione... Asaj përfaqësuese që deri tani nuk ka funksionuar. Edhe gjithë shoqërisë për mënyrën se si duhet të... Pra ti e mendon që keni edhe këtë mision të rëndësishëm. Sepse për shembull, dëgjoj studenten tjetër që thotë synimi ynë është vetëm plotësimi i 8 kërkesave dhe nuk e kemi këtë mision për të shkuar përtej. Do dialogojmë me kryeministrin, e ka thënë vetë. Pas 8 kërkesave. E konsideron si një moment shoqëror siç thotë djali, po kalojmë nga një demokraci të përfaqësuese që nuk ka funksionuar në një demokraci të drejtë për drejtë, pra po jep një vlerë të shtuar protestës tuaj. Se u shikoj që shpeshherë ngushtoheni në kërkesë, vetëm në kërkesat teknike të përmbushura, apo dhe politike. Kërkesat tona janë teknike, janë edhe administrative dhe ekonomike, por duhet ta theksoj shumë herë që ne si student nuk jemi këtu për rrëzimin e ligjit të arsimit lart. Ne duam ata 8 kërkesa dhe pastaj do dialogojmë. Anulimi i ligjit janë pika që preken. Drejt përse drejt janë studentë, më fal, çfarë studente nga Fakulteti i Inxhinierisë së Ndërtimit. Inxhinierisë së Ndërtimit. Okej. Dua të dëgjoj, kjo është ideja. Sonila, të lutem. Po. Atëherë, 8 pikat tona janë ato 8 pika që ne kemi thënë edhe stërthënë për shkak sepse nuk funksionon ligji i arsimit të lartë. Prandaj jemi përballë 8 pikave apo 800 pikave tjera që ne kemi probleme në universitetet tona. E para, e dyta, nëse ne themi që po bëhet një ligj për arsimin e lartë. Ligji për arsimin e lartë po bëhet për favor të studentëve, neve. Dhe nëse ai ligj nuk na favorizon ne studentët, atëherë për çfarë është ligji? Për çfarë? Për të favorizuar, për të na bërë ne klient të bizneseve, universiteteve, apo për të na bërë neve vetëm njerëz që nxjerrin vetëm paratë çdo ditë. E dyta, pjesa tjetër është që shumë pedagogë dalin dhe artikulojnë shumë mirë dhe me disa prej tyre jam me mendimin që i mbështes mendimet e tyre, por patjetër që po, ligji i arsimit të lartë po diskutohet që nga viti 2015 dhe asnjë pedagog nuk na ka dalë ose na ka shpjeguar një pikë të paktën po flas për fakultetin ku kam qenë apo departamentin ku kam qenë unë. E para, e dyta, vetë pedagogët nuk kanë ngritur zorin mendoj aq sa duhet sepse përveç se prekemi ne si student nga ligji i arsimit të lartë, besoj që edhe pedagogët preken nga mënyra e mosimdhënies, nga mospasja e kushteve të mosimdhënies, po dhe nga gjithë ne, sepse shumica atyre kanë edhe fëmijë nëpër universitete apo dhe anasjellta. Prandaj që ne jemi të vendosur jo vetëm për ato 8 pika dhe nuk jam kundër dialogut me kryeministrin Rama për vetë arsye sepse ai bën vetëm show politike. Pam sot në Universitetin Bujqësor të Tiranës që asnjë student që ishte me vullnetin e tij të lirë nuk ishte dakord me asnjë gjë çfarë thoshte kryeministri. Ines i shkurt lutem. Atëherë unë dua të theksoj që studentët sot kanë fituar. Mund të bëjnë kanë fituar betejën. Kanë fituar betejën e tyre të parë, kanë fituar respektin qytetarisë dhe për herë të parë ne pam një protestë që nuk u deshën të sileshin autobusa nga rrethet për të mbushur këtë rrugë. Absolutisht. Dhe ishin vetë studentët të lirë. Por ata nuk kanë fituar betejën mediatike, është ajo që tha djali, që ku kryeministri mund të ka një media, ka një PR shumë të mirë dhe kjo është ndoshta mangësia dhe kapaciteti i hapësirës mediatike. Patjetër. Nga ana e studentëve. Mund të jetë strategji, zakonisht kur do të përçosh mesazhin tënd, zaptimi i hapësirës mediatike nuk i lë vend palës tjetër për të. Dhe për të theksuar. Kjo është problem pastaj i medias. Patjetër. Dhe për të theksuar edhe diçka tjetër, duke u nisur nga rritja me 5% të GDP-s, duhet të theksohet lek ka patur, por janë thjesht është përdoruar shumë keq. Me gjetjen që ne kemi gjetur janë shpenzuar më shumë se 2.2 miliard lekësh, ku me një afërsi prej 2.000 studentë mund të mbaheshin me bursë.
Do me thënë le ka patur, thjesht menaxhimi i tyre ka qenë shumë i keq. Gresa, shkurtër vetëm se do hyjë reklam. Doja një ndërhyrje për vajzën. Doja të thoya që jo vetëm për vajzën, por ndoshta edhe për studentët dhe kushdo tjetër që është duke na ndjekur këtyre çasteve, që e vetmja garanci që kryeministri po i merr parasysh ato 8 kërkesa dhe të gjitha kërkesat e tjera që kanë dalë nga protesta studentore është tërheqja e ligjit për arsimin e lartë. Vetëm neni 6 i ligjit për arsimin e lartë parashikon 5 lloje të ndryshme tarifash. Ligji për arsimin nuk është gjë tjetër vetëm veç se një lloj, mund ta quajmë ndryshe, pra edhe një ligji për tarifat, në fakt, për ta bërë më të qartë ndoshta. Kështu që e vetmja garanci që kryeministrit na marr seriozisht të gjithëve neve dhe të marr parasysh ato 8 kërkesat dhe që të cilat thotë që do t'i plotësoj, por për aq kohë sa nuk tërhiqet nga ligji, nuk ka ndërmend që tërheqi, nuk ka ndërmend që të plotësoj asnjërin prej atyre pikave, është ligji, pra, është çështja e ligjit. Në momentin që tërhiqet ligji, atëherë është garancia që do garantohen pikat. E vetmja garanci nuk është kjo Gresa për fat keq. Vetmja garanci mbase do t'ishte që ju të kërkonit një qeveri teknike, në cilën të dyja palët, të gjitha palët politike të uleshin bashk, vetëm kështu do të kishe një garanci që dhe kur të iki ky, po themi kjo qeveri, të gjitha qeveri që do vijnë më vonë të ishin dakord me gjërat që ju keni. Do keni kohë, është vetëm kjo do të ishte. Gjithë të tjerat, nëse ju do vazhdosin ta zgjasni pafundësisht listën tuaj, do të bëheni edhe vetë pabesueshëm. Bini dakord për pikat që janë më të rëndësishme, kuptojini ato deri në fund. Mund të them vetëm një shtoj të vogël për ligjërojni ato siç duhet, për ndryshe një qeveri teknike të kërkoni të gjitha forcat politike duhet ta të gjitha forcat politike duhet ta garantojnë këtë gjë. Prandaj është forum, jo vetëm qeveria. Ju jeni studentët janë të gjithëve, nuk janë vetëm qeveri. Atëherë mund të them vetëm 3 gjëra shkurt. Shpejt. E para njëherë goca tha që s'kemi dalë për të rrëzuar ligjin. Po në fakt janë të paktën 3 kërkesa tek ato 8 që kemi ne që e rrëzojnë logjikën e ligjit. Është tarifat, mënyra e përfaqësimit dhe bordi. Domethënë, e rrëzojnë logjikën e ligjit, edhe një ligj pa logjik ç'do. E dyta, prita mbaroj. E dyta, ajo vajza tjetër tha, jo për të bërë agresiv, për ta kundërshtuar. Domethënë tha që ne studentët nuk dim gjë, domethënë nuk duhen ekspert për ta reformuar universitetin e diçka e tillë. Në këto vite tranzicion, domethënë, kemi parë kaq shumë protesta edhe pas një lloj artikulimi. Kemi parë protesta që të flitet për babalen, kemi parë protesta që të flitet jo droga, jo korrupsioni, pas një nivel konceptual, domethënë, të artikulimit. Kjo është protesta e vetme ku ka pasur ligjërim, ku ka pasur nivel artikulimi. Edhe çfarë do me thënë kjo? Do me thënë që ne po i mësojmë shoqërisë, ne po i mësojmë ekspertëve se universitetin mund ta bëjmë vetë, se reformimin mund ta bëjmë vetë, pasi ti plotësoj këto kërkesa. Edhe gjëja e fundit që kam. Gjëja e fundit është se e vërtet se kjo protest nuk ka dalë për të rrëzuar qeverin tani, po protesta do jetë piknisje për ndryshime të mëdha në shoqëri. Do jetë piknisje për vajzat, për shoqet tona që punojnë në përfura buke gjithë natën e mëngjes shkojnë për fakultet, për shoqet tona që punojnë për fasoneri, janë 20 vjeçare, duken si 40 vjeçare me mesin e krustur, për minatorët, edhe për fëmijët e tyre që ngjisin maleve me krom, edhe për këta vetë që vdesin në zonën D nëpër minerat e Bulqizës, edhe për çdo tjetër që nuk i është dhënë mundësia për të shkolluar. Universiteti do ta bëjë vetë, edhe shoqërinë do ta bëjë vetë. Janë në fakt zërat e atyre që konsiderohen më pak të dëgjuarit, ky prandaj është një forum sepse të gjithë do thonë tyren. Do të hyjmë në publicitet për të rikthyer, do të ketë të tjerë të ftuar në studio, të tjera lidhje direkte, qëndroni me ne, është dhjetori i protestave. Çfarë po ndodh në Shqipëri? Qëndroni me Ora News.
Jemi rikthyer përsëri në transmetim të drejt për drejt në Ora News. Është një transmetim maraton, special. Nuk është një program brenda kornizave të zakonshme programeve që jeni mësuar. Është një forum të cilin e hapëm ne të Ora News, që kur vendosëm të hapim ekranin për këtë protestë, më pas u pasuam nga kolegë të televizioneve të tjera. Qëllimi kryesor të jepet zë të padëgjuarve. Presupozohet që një ndër problemet më të mëdha që përjetojnë shoqëritë, jo vetëm në Shqipëri, është se njerëzit dëgjohen pak. Dhe dëshira më e madhe që ka njeriu, për shkak të llojeve të ndryshme të problemeve që ha çdo ditë, është të dëgjohet. Dhe e di që atje për te është dikush që e dëgjon. Do doja shumë në këtë program të dëgjonit zërin e studentëve, të pedagogëve, të ftuarve, të gjithë përfaqësojnë njerëz të rëndësishëm në shoqërinë shqiptare, kanë kontributin e tyre, reputacionin e tyre, kanë mendimet e tyre, janë qenë për të respektuar. Një pjesë prej jush identifikohen, një pjesë tjetër nuk identifikohen. Por synimi kryesor i këtij programi është për të qenë një transmetim maraton, në të cilën të arrijmë të kuptojmë nëse reforma në arsimin e lartë ka dështuar, çfarë ndodh me protestën dhe është ky moment historik fundi i tranzicionit. Më vjen një lajm në fakt, ma shkruajmë nga Departamenti i Informacionit Ora News se Fakulteti i Arkitekturës ka nisur sot të mbledh firmat e studentëve që janë dakord për të zhvilluar dialog me kryeministrin Edi Rama, madje kam edhe pamjen e listës, emër mbi emër, ka të vendosur në kokën e saj, nuk dallohet nga telefoni im, jam e bindur për këtë gjë, nga studentët kush mund ma konfirmoj? Po. Ideja është një grup studentësh cilët kanë qenë pro dialogut dhe kanë mbledhur diku te 200 firma në një fakultet që ka 4000 student. Po. Protestuesit që janë atje në protestë sot, nesër, dje dhe çdo ditë në vazhdim kanë thënë jo dialog, neve nuk mund t'i ndalojmë dot vullnetin e lirë të disa një pakicë studentësh. Thjesht ata duan të bëjnë dialog si student vetë, jo përfaqësues fakulteteve. Sa janë dakord këtu? Mi ngrini duart nga studentët që janë për ta firmosur një letër të tillë për dialog me kryeministrin. A mund të... Më fal, vetëm djali është dakord? Nuk jam dakord. Je dakord për dialog? Ja kalojmë vetëm një sekond mikrofonin, se ishte i vetmi në të gjithë grupin e studentëve. Pse je dakord për dialog me kryeministrin? Jam dakord sepse nuk do të thotë që dialogu do ta mbyll protestën. Meqense kryeministri po këm gol atëre të shkojmë në dialog. Ta diskutojmë këtë gjë. Në qofë se pikat tona nuk plotësohet, prapa ty do jemi në. Okej. Më falë, mund të bëj një ndërhyrje për djalin? Po, Gresa? Po, pse këtu jemi për këmbguljen e kryeministrit apo për këmbguljen e studentëve? Se ka një arsye sepse kanë dalë 15.000 veta aty në shesh. Kaloj pak dhe mbrapa mikrofonin. Hallet e kryeministrit janë të kryeministrit dhe ne nuk na interesojnë fare. Ne jemi këtu për hallin tonë. Për shkun dialog. Protesta e tillë ishte ajo 90-s ku vajte. Sepse në fakt protesta ku duhet shkoj? Sipas studentëve? Protesta, më fal, se doja të shtoja edhe diçka. Të lutem vetëm një sekond djali, se doja të vazhdoja edhe pak në vazhdimin e asaj që sa djali pak më herët. Në ka bërë në ka treguar diçka të qartë kjo protestë. Kjo është kthjelltësia e të gjithë studentëve që më në fund kanë marrë guximin të ngrihen për të marrë frenat e jetës tyre në dorë dhe për ta rikthyer universitetin, për ta rikthyer universitetin pra vetes tyre, pra të ta ribëjnë atë banesën e tyre. Studentët janë shumë të qartë se çfarë duan, si duan që të përmbushen kërkesat, si duan domethënë që të zhvillohet komunikimi. Komunikimi po zhvillohet për ditë, gjatë gjithë këtyre ditëve të protestës, aty te rruga në formën më demokratike të mundshme, duke i dhënë një leksion qytetarie dhe demokracie të gjithë qytetarëve të Republikës së Shqipërisë. Është ultimatumi që është dhënë kryeministrit është mos e qartë. Refuzimi për dialog është mos e qartë. Domethënë, nuk ka këtu nuk është aq i qartë refuzimi, sepse ne kishim djalin Gresa, vetëm një moment. Të dëgjoj pak. Sepse po diskutojmë të dy. Po, patjetër. Ja do ta kaloj edhe në mikrofon. Okej, cila është zgjidhja sipas te? Të vazhdoj protesta dhe sa dhe 2 vjet? Zgjidhja sipas meje është që protesta të vazhdojë dhe të përshkallëzohet deri në çastin që kryeministri merr parasysh të gjitha kërkesat e studentëve. Në çfarë mënyrë? Si në çfarë mënyrë të përshkallëzohet? Bojkot, vazhdimi i bojkotit të jetës në fakultet. Paralizimi jo vetëm i universitetit, po i të gjithë qytetit, i të gjithë vendit deri në plotësimin e të gjitha kërkesave, sepse studentët janë më të rëndësishëm se sa kryeministri. A e di ti që ka studentë të cilët mezi po presin të marrin diplomën tani në shkurt? Si? Ka studentë që nuk shqetësohen më për këta, nuk shqetësohen më për ne. Janë në vitin 5 duan të marrin diplomën. Kjo është pakicë, do bëhet shumicë, do lodhen studentë. Kjo protestë është për te mikrofonin ju lutem vetëm një moment, se është pak interesante kjo pjesë. Duhet ta shikojmë tërësi, jo kështu çfarë më pëlqen mua apo jo. Vetëm diçka, sepse fjala që ka shoqëruar disa nga
pjesën më të madhe të mediave, por përpara se të filloj të prezantoj pak të ftuarit që më kanë ardhur në studio, Eltion Mbullaku, pedagog Universitetit Tiranës, Erion Kristo i Marin Barletit, Donald Dervishi, një figurë kaq e dashur, kaq e shtrenjtë. Në fakt ja aktiviste atje që përfaqëson shpirtin e lirë të njeriut që ka dhënë për arsimin çfarë ka pasur, e ka dhënë. Dhe vazhdon ta japësh, Taulant Muka, natyrisht i njohur nga gjithë kërkues shkencor, vetëm diçka dua, se po e ndjek me vëmendje edhe bisedën do të lëmë pas edhe pedagogët që të flasin. Sa herë që ju krijoni këto debate me njëri tjetrin, është një fjalë që del edhe në portale, edhe në media, që quhet përçarje. A mund të përgjigjem? Ju shqetësoj, Gresa, jo vetëm ti, Gresa. Mos më monopolizo se e di që je zonja. A mund ta mbaroj se nisa pas? Normalisht përçarje. S'ka nevojë për mikrofon se ti je, po ja çaj djalit. Fatkeqësisht ja keni vënë neve mizën, duke na dhënë mundësi të flasim më shumë se sa studentët. Po të dua shëndrojmë, e bëj live, kaloja studentit, ajde, një nga teknika, se dua sot ta bëj kështu lirë shumë fare. Një nga teknika të vitë më ndihmojnë që mikrofonin ashtu. Që nuk mund të artikuloj më mirë se aty, ti je sigurt për këtë. Është Endri, është dakord, që mos të akuzojmë pastaj që është lënë më pak mundësi. Në fakt, mënyra se si konfigurohet salla, si vendosen mikrofonët, ajo vetvete nënkupton një lloj hierarkie. Cilët unë nuk do doja që tisha në këtë pozicion. Prandaj po i dëgjoj studentët sepse janë shumë mirë të artikuluar. Gjithsesi. S'ke mikrofon as Erion Kristo? Ja, shikon. Nuk jeni pa mikrofon ju? Tani ndjen. Oltër Mbullaku që kanë hierarki. Dakor. Okej, do po e mbyll shumë shpejt. Thelbi është që e shoh këtë shqetësimi përçarje. Përçarje është kur ka një bari, ka një tufë me dele atje dhe i ndan delet në dysh. Këta janë njerëz të lirë. Dhe aty është ka pafundësisht megafon, grupe, njerëz me mendime ndryshme, siç e shikoni këtu, njëri bie dakord, tjetri s'bën dakord, nuk i shpërndan dot sepse nuk kanë lider, sepse nuk kanë pronar, sepse nuk kanë bari. Dhe pra ne po them është fenomen i ri politik. Këta janë njerëz, do thënë që kanë lindur me Ramën kryeministër. Endri, dua të lë fjalën djalit mbrapa, vetëm një moment. Jo, Geraldi, një moment, se më kanë ardhur i besoj kësaj lirie dhe për një arsye të thjeshtë. Mua nuk më ka ndodhur të bëj një program televiziv në 17 vjet karrierë televizive ku ka pasur ngjarje shumë të rëndësishme për këtë vend, që mua të më shkruajnë njerëzit nisen brenda një ore, nisen nga Shkodra, nga Jugu etj të duan të vinë program dhe thonë tyren, sepse gjëja që unë kuptoj është duan të flasin. Prandaj djalin mbrapa janë kanë ardhur nga Shkodra. Okej, atëherë ne do themi tonën edhe pse jemi kundër dialogut. Historia ka diftu se çfarë përdhon dialogu, edhe sidomos me këtë kryeministër. E para nuk merr përgjegjësi. Domethënë kush na solli këtë ligj? Ky ligj ose kjo reformë nuk mund ta analizojmë nëse është ka sukses ose jo, sepse rrollë para është e paligjshme. Që të bësh një reformë duhet të konsultosh me grupet e interesit. Po të ishte konsultuar me studentët, do ishim ne këtu sot. E para. E dyta, çka është më e rëndësishme, domethënë kjo lëvizje studentore për mua, domethënë duhet ka përceja barrierën e asaj, domethënë kërkesave të përletra higjienike në konvikt, sepse ne kemi bërë një thirrje qytetare që na bashkohen qytetarët dhe ne nuk do I themi qytetarëve që hajde bashkoheni me ne për letrat higjienike, por për rrëzimin e krejt sistemit. Pra ju jeni për rrezimin e krejt sistemit. Ne kemi dalë edhe me një parullë cilën gjithë tua kemi shqiptu, e duam Shqipërinë si gjithë Europa. Që do të thotë kjo që duam letra higjienike në universitet? Lutem kuptoni mirë kur artikuloni fjalët dhe peshën e tyne. Ne kemi mundësi të kemi një rezultat më të mirë se studentët e dhjetorit 90. Kështu që mos ta shpërdorim këtë shans për të kërkojmë lëndhimin e intelektualëve, profesorëve, njerëzve të pa korruptuar që duhin të japin kontributin e tyne për këtë vend. Ne nuk mund ta bëjmë me dalë me një platformë student që akoma s'kemi marru fakultetin dhe nuk e dim se si funksionon shteti. Dakor, qëndrojmë këtu, pra është e qartë. Jeni për sistemin. Dua vetëm një sekondë regjia të më ndihmoj. Kronikën ju lutem të Sonil Frashërit, dua ta vendos tani dhe për një arsye të thjeshtë që të bëjmë edhe një marrëveshje fjale le të themi. Meqense jeni shumë studentë të tjerë, do doja që ta merrni fjalën, ta thoni të koncentruar mendimin tuaj dhe nëse keni debat me njëri tjetrin mund të ndërhyjni edhe pas një lloj problemi. Ju lutem ma bëni gati kronikën. Është një kronikë e cila tregon për premtimin e famshëm të kryeministrit shqiptar Edi Rama, që në vitin 2013 për rritjen e për rritjen e shpenzimeve për arsimin në 5% të prodhimit të brendshëm bruto. Për të kuptuar se çfarë janë 5% në thelb, nëse një gjë e tillë është e realizueshme apo jo, ka qenë e realizueshme apo jo, është një defekt i vetë ekonomisë që përjeton i vetë situatës që përjeton ekonomia shqiptare i trashëguar në të kaluarën, apo ka një problem dhe me keqeverisjen? Ta ndiqni pak.
Dështimin e premtimit kur erdhi në pushtet për ta çuar në 5% buxhetin e arsimit, kryeministri Edi Rama konsideroi të falur nga shqiptarët, duke qenë se votbesua në vitin 2017. Është premtimi i 2013. Po. Si do realizohet deri në 2017. Patjetër, po. Dhe ndërkohë, për këtë s'ka asnjë negocim për këtë sepse ka gjykuar populli në 2017 dhe na ka dhënë votën. Mangësitë në buxhet ishin justifikimi i Edi Ramës për pamundësinë për të rritur buxhetin në vlerën e premtuar. Aktualisht, buxheti për Ministrinë e Arsimit është 39.1 miliard lekë të rinj ose 3.32% e prodhimit të brendshëm bruto. Për të arritur në kuotën e 5%-shit, buxheti duhet të shtohet me rreth 19 miliard lekë më shumë ose me rreth 150 milion euro. Për qeverinë këto para janë shumë, sidomos kur ekzekutivi është fokusuar në ndërtimin e rrugëve me projektin 1 miliard, ku shpesh ka marrë akuza për abuzim nga ku do të dilnin shumë herë parat për arsimin. Në buxhetin e vitit 2019, qeveria ka parashikuar financimin e 3 rrugëve kryesore të cilat janë Milot Baldren, e cila ka vlerën e 161.5 milion euro për 17 km rrugë, pothuajse 10 milion euro për kilometër. Një tjetër rrugë që do të marrë financim është rruga Thuman Kashar, e cila do të marrë 225 milion euro për 20 km, pra rreth 12 milion euro për kilometër, dhe rruga tjetër Orikum Himar me gjatësi 14 km, që do të financohet me 70 milion euro. Pra, për 3 rrugë me gjatësi totale 51 km, qeveria do të shpenzoj 456.5 milion euro. Në total, buxheti 2019-s do të çojë rreth 5 miliard euro ose 46% të GDP-s për koncesione dhe partneritet publik-privat të reja dhe të mbartura. Por më tepër, dëmi ekonomik i shkaktuar në buxhet nga keq administrimi sipas kontrollit të lartë të shtetit llogaritet në 60 milion euro për vitin 2015, 534 milion euro në vitin 2016 dhe 826 milion euro për vitin 2017. Gjithsej, 1 miliard e 420 milion euro. Me këtë shifër të parave që mungojnë në buxhet, mund të ishte garantuar rritja në 5% e buxhetit të arsimit për 8 vitet e ardhshme. Oltyor Mbullaku, pedagogi ekonomist. Vetëm një moment, do keni kohë të gjithë të flisni. Po, kam thirrur dhe studentët dhe pedagogët, patjetër. Nuk po i lejoni të flisni aq sa duhet, domethënë. Jebi. Dakor, atëherë nga që u fol kjo fjala përçarje, unë vi nga Fakulteti Ekonomik Universiteti i Tiranës. Po. Aty në gjithë mbledhjet që janë bërë me studentët, domethënë pjesa dormuese, nuk po them 100%, po 95% e studentëve janë pro vazhdimit të bojkotimit dhe mungesës së dialogut. Do më thonë, në mënyrat të ndryshme alternativa që e mbështesin këtë ide, për shkallëzime që mund të përfshin, për shembull, bllokimin e rrugëve, bojkotimin e mësimit, po gjithsesi ideja është e qartë që të gjithë studentët, paktën shumica dormuese janë kategorikisht kundra dialogut. Sepse ne e pam shumë qartë se çfarë ndodhi me dialogun ose diskutimin që ndodhi në Universitetin e Korçës, pastaj e pam shumë qartë çfarë ndodhi me diskutimin që ndodhi në emisionin që Zuata përmend. Njerëzit e kuptojnë pak a shumë, që shumica aty ishin pjesëtar të freshit, pastaj e pam shumë qartë se çfarë ndodhi edhe në diskutimin, nëse mund ta quajmë diskutim ose dialog te Universiteti i Bujqësorit të Tiranës. Jemi shumë qartë, shumica dormuese e studentëve është kundra dialogut, edhe ajo pjesë që është pro dialogut, do ta theksoj shumë qartë që është pro dialogut në praninë e mediave me një përfaqësi shumë të madhe studentore që është realisht shumë e vështirë dhe me kleshja për të realizuar. Është bashkuar në studio dhe Aurora Sulçe, gazetare e njohur ekonomie nga dy affiliations CNN, do të jemi të kujdesshëm kur e themi këtë gjë. Aurora të kërkoj ndjes, kisha thënë për 22:30, po si mund të shohësh në një forum të tillë studentët, siç kanë dalë në rrugë, që kanë marrë gjithë situatën në dorë, ma kanë marrë në situatën në dorë edhe të panelit. Do të flasim pak më vonë. Oltioni po e nis. Geraldi, jo, një moment se keni folur, flisni nga një herë ju, lutem. Për pjesën e përçarjes, duke thënë termi përçarje nuk ekziston sepse ne jemi më të bashkuar se kur, sepse ne jemi një familje madhe, në familje ka ngritje zëri, në familje ka diversitet e mendimesh. Ato thotë kryeministri, në familje jemi, thotë cili është ai baba që nuk ja realizon të gjitha fëmijët. Jemi familje madhe dhe kemi treguar aty përballë. E kemi treguar kryeministrit me fakte, kemi treguar që jemi të vendosur të gjithë së bashku, kemi dalë, kemi një zëri, kemi artikuluar 8 kërkesat tona, të gjithë së bashku kemi artikuluar dështimin e reformës së arsimit ku kryeministri e quante suksesin e qeverisë së tij. Prandaj kjo është familja e madhe e studentëve, dhe askush nuk mund ta quajë. Megjithatë edhe brenda kësaj salle pam që njëri nga ju e ngriti dorën kundër, kështu që të jemi të qartë. Diversitet mendimi. Diversitet, patjetër, dhe shqyrë që arritëm kësaj dite. Olti, sapo e vendosa kronikën dhe jo pa qëllim. Unë kam tu dynjos pedagog ekonomie dhe gazetar ekonomie, po edhe njohës të tjerë. Mund të hyhet në dialog në këto kushte
kushte, kur e shikojnë që problemi nuk është thjesht një 5% që nuk arrihet në një vend që ka ardhur pas një tranzicionit gjatë, por me këtë keqpërdorim të tmerrshëm të fondeve. Imagjino që ishte bërë me studentët në rast ato para nuk do të shkonin, të abuzoheshin në shifra të tepfryra për rrugët, apo edhe në abuzime siç i ka dhënë kontrolli i lartë i shtetit. Tani, unë prisja pyetje tjetër në fakt, po... Më thuaj, ato që do? Se kisha hyrë me kronikën. Po thuaj, me që më erdhi fjala pas 2-3 studentësh, në qoftë se student apo në qoftë se shqiptarët do kërkojnë më shumë shpenzime për arsim, në këtë formë, patjetër që qeveritë gradualisht do shkojnë drejt saj. Pavarësisht se ne po flasim këtu për një shifër nominale, e cila mund mos arrihet dot kollaj, edhe në qoftë se qeveria ka vullnet e plot, por ajo që fakti mungon diskutimit që të jetë më i plot është fakti që ky 5% është për gjithë arsimin. Nuk është vetëm për arsimin lart, është për arsimin fillor, arsimin nëntëvjeçar, arsimin e mesëm, që janë të gjitha të nën financuara në Shqipëri dhe patjetër edhe për arsimin e lartë. Kështu që të nën financuara dhe keq menaxhuara. Keq menaxhuara, un kam përshtypjen që mund të jetë më shumë arsimi i lartë, po për pjesën e arsimit tjetër, arsimit mesëm edhe më poshtë, arsimit parashkollor, po ashtu e tjerë, patjetër që më i rëndësishëm është nën financimi se sa pjesa e keq menaxhimit. Pra ato mësues që kemi ne, çfarë mësuesish kemi, çfarë pagash kanë, çfarë mjetësh kanë, çfarë shkollash kanë e tjera. Dhe në momentin që ne nuk i sjellim këto student në nivel të mirë edhe në gjimnaz, përfundojnë gjimnazin në një nivel të mirë, universiteti thjesht i shton një element vogël në fund. Nuk është se universiteti mund të ndryshojë atyre të ardhmen. Kanë bërë 12 vjet përpara shkollë, kanë bërë tani edhe 2-3 vjet kopësh përpara, pra vinë me 15 vjet arsim. Është gjithë sistemi zinxhir që është i... Çfarëdo magjie ti bësh ti në universitet... Nuk do mjafton edhe një reformë arsimit lartë. Nuk një student i cili nuk ka marrë 12 vite arsim të mirë, nuk ka çam merr, sado perfekt ja bësh në universitet. Kështu që këtu patjetër ka shpërthyer kjo protestë pjesa e studentëve për arsye nga më të ndryshmet, për arsye një nga arsyet që për shembull unë ka vura re para dietë të studentëve është që ne e kemi harruar, por para 2 vjetësh është bërë një gafe madhe me sistemin e regjistrimit në universitet, është ndryshuar rradha komplet dhe shumica e këtyre protestuesve, studentë protestues janë vitret në fakt, janë ky brezi i djegur, i cili u nis për një shkollë dhe përfundoi një shkollë komplet tjetër pa asnjë lloj Ja, kështu jeni. Sensi dhe këto kanë grumbulluar patjetër këtë shqetësim të madh të nerv, i cili normalisht bashkë edhe me brezat e tjerë solli një situatë të tillë. Dhe kjo për mua është pozitive, është shumë pozitive, por kjo është, unë e shoh që kjo është një maraton. Do jetë maraton. Dhe vrapoj. Po kjo është, le të themi, starti është i mirë. Ne jemi pavarësisht se ka shumë veta, siç është Jani aty dhe të tjerë, Erioni, që kemi vite që flasim për këtë punë, pavarësisht se nuk kishim atë dëgjueshmërinë e tanishme, nuk kishte kthyer një problem kombëtar. Gjithë ne kemi qenë me 10 pedagogë që e kemi kundërshtuar fort, madje unë para se takoja të thash, për herë të fundit jemi takuar tek televizioni tjetër që ke qenë dhe kam qenë për një emision për fiks për këtë punë. Më kujtohet shumë mirë. Për reformën e arsimit që atëherë miratua, ligji e tjerë, pra nuk kishte ky volum diskutimi. Por ne kemi arritur në pikën tani që diskutimi është bërë masiv. Dhe nuk është diskutim, studentët janë radikale, nuk kemi më në diskutim masiv. I dëgjoj studentët, i kam dëgjuar me kujdes të gjithë tani dhe në emisionin e javës kaluar janë të prerë. Unë isha dhe dje në një takim në fakultet, kemi qenë 4 orë në takim, bashkë në 2 veta dhe kjo është pozitive, por maratona do vazhdoj, nuk është se Kristo, zgjidhet me e kuptoj, Kristo, pse tani? Pse ky shpërthim? E prisje? është mbledhur, është bërë kala ajo gjëja. Tani shpërtheu. Kështu që para një 4 vjetësh ishim në një debat sa do bëja i ligji. Edhe ishim edhe me ministrin e thashun që shoh që ka shqetësim, sidomos për kolegët që kanë folur që në atë kohë. Thash mos u shqetësoni shok, thash se menderi është një ligj, thash një vër në ujë ka për të bërë. Dhe në fakt u thellua vëra.
Tani, këtu ka dalë një tezë e re, do me thënë studenti në qendër. Në fakt, studenti ka qenë në qendër për të grabitur, për të rjepur. Po. Edhe në gjykimin tim, studentët nuk ka nevojë për asnjë këshill, përkundrazi ata na kanë dhënë një këshill shumë të madhe. Studentët kanë ngjallur entuziazëm të jashtëzakonshëm tek njerëzit, brenda dhe jashtë vendit, madje jo vetëm entuziazëm, po mallëngjim. Do me thënë, i kanë bërë njerëzit për të qarë. Dhe besoj që kryeministri nuk po e menaxhon siç duhet këtë krizë. Jam 400% i bindur që ai nuk do kthej, nuk ka qëllim që të kthej. Ai do që t'i uli studentët në gjunjë, një farë mënyre, dhe po krijon një situatë që ku mungon sinqeriteti të paktën 5-6 herë. Do të mungoj sinqeriteti që në takimin e parë në internet, do të thënë ku porosit gjithë administrata të çonte mesazhe. Pastaj tek një emision i sajuar, pastaj tek një emision tjetër ku freskia e këtyre studiove të tanishme u kthye në atë errëmimin kutërbimin e studiove të vjetra ku flasin po të njëjtët njerëz. Kështu që unë pastaj vazhdoj prap me drejtuesit e universiteteve që s'kishte dialog, pastaj u sajua një protestë me studentët e gjeologjikut ku studenti më i ri ishte 85 vjeç. Ka një mungesë sinqeriteti dhe ai po mundohet ta menaxhoj siç ka bërë gjithmonë. Do me thënë ai në fakt një djalë këtu ishte pro dialogut, tani më thonë tek arkitektura po mbledhin firma për të nisur. Dialogu është fjalë shumë e bukur, është shumë fjalë joshse. Ku dua të them? Po për dialog është njësoj si monolog. Është dialog kod, s'ka asnjë kuptim. Dialogu fillon kështu. Unë jam kryeministri i vendit. Sot mbaj përgjegjësi për këtë gjendje. Koka e parë është kjo. Koka e dytë është kjo. Koka e tretë është kjo. Koka e katërt është kjo. Koka e pestë është kjo. Do bashkëqeverisim thot kryeministri. Jo. Pra në këtë moment ju më vot përpara një realitet që nuk e njihja. Ma kanë sheu rektorët dhe dekanët, ndaj unë ja ku jam sot përballë jush. Që ta sqaroj saktësisht. Nga bashkëqeverisja dolën studentët. Studentët nga që kishin qeverisur dhe ata, prandaj dolën në shesh. Domethënë studentët kishin kohë që qeverisnin në fakt. Tani prandaj u detyruan të dilnin në shesh. Domethënë këto parulla enveriste kanë u iku, domethënë studentët vetë i degeneruan komplet. Në fundi vetë kryeministri tha, na dha një shpull studentët. Ç'a shpulla? Like e share. Ç'a shpulla? Tani që ta mbyll. Po. Se pastaj nuk do flas më në kuptimin që kam gjithë jetën që flas tani do të takoj. Unë dua të dëgjoj tëndin. Prandaj kam Jo, mendimi është nga më të thjeshtë. Po ti isha kryeministër. Ja po flas. Po ti isha kryeministër, do t'i thosha studentëve. Përgjegjësi i parë, i pushkatuar në kuptimin zyrtar. Përgjegjësi i dytë, përgjegjësi i tretë, përgjegjësi i katërt. Që nga konviktet, kush bëri ligjin, kush e administroi, kush bleu makina me lekë të studentëve, të gjithë. Të hequr, që të gjithë, të shkarkuar me përgjegjësinë e tij. E dyta, ky nen abrogohet, ky ligj hiqet, ky vendim ndryshohet. Paketa ime është kjo, 8 pikat tuaja, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 dhe 80 pikat që ai do t'i japi vetë. Të bën një manifest dhe thotë, ky është manifesti im. Atëherë mund të bëhet në një dialog. Po të bësh dialog që domethënë, si i tha kështu. Fola unë, më dëgjove ti. Tani do dëgjosh ti se do flas unë. Domethënë, e njëjta gjë, domethënë, kthehen nga duash, po flet po ai. Pra ai nuk po dëgjon, ai vetëm po flet. Kështu që në këtë rast është në rastin e dëgjimit, dhe e dëgjuara do thotë e vepruara. Megjithatë është në filozofinë e tij të bashkëqeverisjes. Mos harrojmë kryeministri sot ka dalë dhe lajmi që është hapur dhe një portal RTV i lidhur pra me televizionin. Po ndoshta është për të ndihmuar studentët. Ka platformën e bashkëqeverisjes. Kryeministri thotë që shumë realitete nuk i kam njohur si të tilla. Sot unë thash dhe në kryetëherës Ram në këtë protestë. Të rrin Facebook ai prandaj. Dhe u pam vetëm një moment Donaldit, vetëm një moment. Do ta mbyll. Po. Domethënë, protesta e studentëve është fantastike. Protesta e studentëve është shumë mirë kështu siç është. Nëse mund të rekomandoja një gjë, po kjo është për te asaj, që të mos paralizohet jeta e qytetit, se në fakt paralizohet protesta ashtu. Studentët nuk kanë nevojë që të jenë përballë, aty te kryeministria është shumë mirë, nuk kanë nevojë të jenë përballë qytetarëve, se do krijohen ato xanxra, domethënë do futet xanxa. Dhe kryeministri duhet ta rimendoj çështjen e komunikimit me studentët, mos ta bëjnë siç po e bën. Sepse ai do thotë që unë e bëra dialogun. Ç'është ky pakti për arsimin? Pse s'ishte para 6 muajve ky pakti për arsimin?
Sot kryeministri po të citoj dhe një fjali. Kjo është qeverisja. Ky raporti yni, tha kryeministri Edi Rama dhe e citoj, është si e qara e fëmijës. Që një nën ta ushqej, duhet që fëmija të qaj. Nuk mund të thot fëmija më pas nënës po pse nuk më ushqeve. Po kësa radhe fëmija ta futi me shpull. Në fakt, kështu thash. Kështu që unë e mbylla diskutimin tim, t'ja lë një djalit mrekullueshëm që ka qenë aty çdo ditë. Donaldi. Donald, ti je çfarë mund të cilësoj jam? Përveç një mësues i apasionuar, do doja edhe pamjet ndërkohë të Donaldit në protest. Ka sjell disa, Çfarë është kjo protestë për ty, Donald? Ja, se i nxjerrun të gjitha. Më jep mua se i vendosëm. Do të jap vetëm një pjesë. Po, vetëm një pjesë më jep. Dakord. Patjetër. Po. Dakord. Ajder, Donaldi ka qenë, janë edhe pamjet në ekran, ju lutem të Donaldit kur ka qenë në protest, dhe poshtë trinomi politik, vetingu të filloj nga unë, do kënaqej shumë ta ulen munga me këtë, ngel se është politika 28 vjeçare, ju nuk jeni përfaqësuesit tanë, kush janë ju? Ju pra qeveria. Qeveria? Që të gjithë këta 28 vjeçarë e mbaruar, klasa politike. Lëvizja për dijen, dakord, dhe kemi 4 fantastike. Fantastike. Në fakt, aty do të bësh grupi adventure të hakmarrëse, se këta janë gjithë futur bashkë. Tipo me që unë mora këto 14 spikaturit e këtyre viteve të fundit, do të thoshe. Jeni dakord me parullat e Donaldit student? Donald, pse jeni në këtë protest? Çfarë është kjo protest për ty? Kjo protest për mua është një thirrje për të rinjt shqiptar, të cilët duhet të ngrihen dhe duhet të flasin për problemet dhe hallet që ata shqetësojnë. Dolën edhe hapën një debat të jashtëzakonshëm me tronditën shoqëri. Edhe duhet të vazhdojnë përtej zerave që e implikoi politika ose inskenoi politika, leta inskenoi politika, mjafton që kjo po vazhdon tani. Ndoshta mund të jetë sajora në fillimet e saj nga politika, po mirë bë që e inskenoj sepse ra në kurthin e saj, i nxori të gjithat palarët e saj. Po dyshoj, edhe këtë e kam dyshuar, sepse kam qenë gjatë gjithë kohës aty. Ku i keni mikrofonat? Mbajni mikrofonat. Donaldi, nuk të vjen keq që her pas here se studentëve i provokon në... Po patjetër, do t'i përgjigjem kujdo nëse do të... Se shumica këtyre më kam parë që unë këto 14 ditë kam qenë aty në shesh, dhe nëse unë gënjej, le dalit dikush të mëtoj që ti nuk e qenë aty. Tani... Më fal, do të kundërshtosh Donaldin apo ka? Jo, do kundërshtosh. Një moment. Vetëm Donaldi një moment. Thjesht do të replikoja sepse thatë që mund të ketë filluar nga politika, por përkundrazi është një lëvizje që ka filluar krejt natyrale nga studentët dhe thjesht nga VKM-ja. Pastaj se si u zhvillua më vonë, do me thënë hobi që mori ishte përsëri nga studentët, sepse pam që me këtë çfarimi deri tani nuk po arrim asnjë gjë. Edhe në gjithçka natyrale nuk kemi as fillime të politikës, as vazhdime të politikës, jemi thjesht studentët. Dakor. Për këtë jam me vajzën, nuk jam se jam kundër vajzës, po unë i përgjigjem ose ju jap një informacion të paktën zerave që nuk e kanë ndjekur protestën nga jashtë, të cilët e thonë që është e inskenuar. Unë jam për këta. Që e kanë parë nga jashtë. Që e kanë parë nga jashtë, pra që nuk e kanë parë nga brenda. Unë sepse unë e di shumë mirë që protesta ka nisur nga arkitektura dhe kam qenë këtu. Tash po prandaj unë po them, unë po ngrej hipotezat edhe të atyre që na shikojnë ose e kanë ndjekur protestën nga televizori. Përcaktimet kanë qenë të gjitha llojeve, do të thënë të gjitha. Këtu tani desha. Përcaktim ka mbritur tek studentët. Po. Edhe militantë të infiltruar, edhe të paguar, edhe po sigurisht. Përse në kushte anarshie janë duke vepruar. Kryeministri thotë që të gjithë ata që dalin protestë ose të gjithë ata që rezistojnë natën aty janë të paguar, janë militantë. Po unë kam parë edhe që s'kan qenë aty, kanë ardhur nga Kosova për të fjetur aty. Edhe biles kanë qenë edhe të pangrën, edhe veshët i kam patur të njoma sepse kanë fjetur aty gjithë natën. Biles njerit i kam blerë 2 molë të 2 një paket, thjesht se më preku kur më tha që kam kaluar gjithë natën këtu dhe më këpuc të kishe më ujë.
Pra që edhe këtë desha të kundërshtoja pak edhe Oltioni në këtë rast kur tha që nuk është universiteti problemi, nëse studenti vjen pas 12 vjetësh mësime nga fillore, sepse thotë që është zinxhir. Sigurisht që është zinxhir, sepse unë jam edhe mësues i parauniversitar ose në sistemin nëntëvjeçar dhe shikoj që është vërtet që gjërat vinë zinxhir, vinë që tek parashkollori, vazhdojnë me filloren, vazhdojnë me nëntëvjeçaren, vazhdojnë me gjimnazin e pastaj është çështja mitore është universiteti ku përgatitet studenti për të dalë profesionist në jetë. Dhe pse them unë që është edhe universiteti në këtë rast. Është universiteti sepse ti në momentin që vjen në bankën e universitetit, ti përballesh me pedagogët korruptuar. Ti përballesh me staf akademik i cili nuk investon për dijen e studenti, por investon se si të rjepi studentin. Pra unë kam kaluar vetë në rrjetën e pedagogëve të cilët kanë qenë të korruptuar. Dhe unë do të thoshja këtë që Kryeministri ka një shprehje kur erdhi edhe para se të vinte në pushtet, domethënë është sistemi që korrupton. Po pra sistemi mirë ka kryeministri sepse që në vitet 90 nuk e përgënjeshtron dot veten. Që në vitet 90, do të them këtë, që në vitet 90, sepse unë kam jetuar jetoj me kolegët e mi që kanë jetuar edhe para 90-s edhe pas 90-s. Dhe thoshin që mësues në atë kohë, mësuesve u bëhesh presion. Të tipit që ose hajden miting, ose na mbështetën si parti politike, ose ne të zvendësojmë shumë kollaj. Dhe si e zvendësonin ata? Ishin një mësues me shkollë të lartë dhe vinin sillin një mësues me shkollë të mesme, i cili bënte punën e mësuesit që ishte me shkollë të lartë, dhe tani ka as problemi arsimi sa e thënë më përmbledhës. Ti e shikon një problem të sistemit. Të sistemit komplet. Ti prandaj je në ato protestë? Unë kam dalë hapur kundra trinomit politik dhe unë e them hapur që në qoftë se ky sistem politik nuk mposhtet sot, këta të rinj dhe atë rinj që do vinë mbas këtyre do t'ju të vrasë shpresa për gjithë jetën. Me një herë pas publicitetit, do të rikthehemi në studio sepse debati vazhdon. Kam Aurora Sulçen Taulan Mukën dhe studentët që do të flasin. Me një herë pas publicitetit, në fakt, kur tenton të bësh një forum të hapur, ti nuk e di asnjëherë se çfarë drejtimi do të marrë biseda. Ajo që është më e rëndësishme, të mbajmë të ndezur flakën e një momenti historik i cili ka nisur. Këtu të paktën gjithë për diçka bien dakord. Për çfarë nuk ka dhe me sa duket as ndales. Pas publicitetit me një herë në studio. Qëndroni me Ora News.
Jemi përsëri në transmetim të drejt për drejt në Ora News, si që ja kishim bërë me dje në një transmetim maraton, nuk e kemi vënë limit kësaj gjëje, sepse duam që studio t'jetë e hapur dhe zëret e të gjithëve të dëgjohen. Natyrisht sa herë hym publiciteti, kam studentët, të cilët më thonë Sonila na ke dhënë fjalën më pak se gjithë të tjerëve, kështu që taulantit e Aurorës do t'i kërkoja vetëm pak kohë, sa të dëgjoj studentët. Atëherë, ajo që unë duhet thoja është të mbështes pak mendimin e zotërisë Parafolës, i cili tha që... Po, i cili tha që kemi të bëjmë një sistem korruptuar. Normalisht, edhe unë mbështes të mendim. Pse do të thoni? Pjesa korruptimit në arsim fillon, është qesharaket, mendosh që fillon që në moshën, që në klasë të 4, që në klasë të 5, ku është qesharake që shumë dzënës të këtyre klasave detyrohen që të shkojnë në kurse, në kurse private të mësuesve. Më pas vazhdon kurse me pagesë, nuk po flas për ato pa pagesë. Më pas vazhdon në klasë gjatë periudhës deri në klasë të 9, ku nxënësit detyrohen të shkojnë në kurse për pjesën e provimeve të lirimit. Eja janë i lirshëm, jemi në forum të hapur, defektet sa më shumë të shfaqen, aq më mirë është. Më pas kjo gjë vazhdon dhe në gjimnaze. Në gjimnaze është akome më e qartë, ku nxënësit gjimnazistët duhet bëjnë kurse për anglishten, ku duhet bëjnë kurse për matematikën, për gjuletërsinë, ku duhet bëjnë kurse nga më qesharake deri tek historinë. Kemi dëgjuar të kurse për historinë. Dhe në momenti që ky gjimnazist vjen në auditoret e universiteteve, ai ka kaluar një sër hallkash derisa ka arritur te kulmi i korrupsionit, ku i thuhet që tani ti nuk duhet të shkosh gjithë vitin në kurs për të marrë një notë mirë, por mjafton që t'japësh para, mjafton të korruptosh pedagogun dhe e merr notën pa pikë problemi. Pra, në një farë mënyre e pranonin që me këtë protestë, megjithëse vajza më tha disa herë, Vojsana më tha disa herë që Sonila ne jemi për ligjin e arsimit lartë jemi, po e kuptoni që në një mënyrë ose në një tjetër jeni duke bërë protestën e atyre që janë sot maturant, atyre që janë në vitin 3 gjimnaz, në vitin 2, në klasë të 9, pra në një mënyrë ose në një tjetër, doni apo nuk doni, pavarësisht të artikulimit tuaj aktual, jeni duke bërë protestën për të gjithë zinxhirin e atyre që sa kanë prekit të gjithë. Mua do më duhet të sjell tjetër para se ta mbar. Të mendosh që kjo protestë është vetëm për 8 pika. Ke mikrofon ti dashur? Të mendosh që kjo protestë është vetëm për 8 pika. Po, ke mikrofon, ke mikrofon. Dhe të mendosh që mos kërkosh shfuqizimin e ligjit për arsimin e lartë, unë mendoj se kemi të bëjmë me një mendjengushtësi pak këtu, sepse nuk e shikojnë forcën që paraqesin studentët, e shikojnë këtë forcë vetëm mbi 8 pika që unë do të thoj që janë minimale. Këto kërkesë janë minimale. Të dalë dhe një temë tjetër, thuhet për ligjin për arsimin e lartë që nuk duhet shfuqizohet. Përse nuk duhet shfuqizohet ky ligj? Le ta themi hapër. Është një ligj kokë korruptiv. Pse mos shfuqizohet? Kjo është arsye e parë. Arsyeja e dytë është që ka çorrodit i gjithë sistemin. Dhe prova më konkrete për këtë është rasti ku ne jemi tani. Nuk mund të ishim ne tani nëse do kishim një ligj arsimi efikas. Ju lutem pamjet e dokumentave të qendresës qytetare në ekran vazhdimisht që tregojnë pasojat që ka sjell ligji i arsimit lartë dhe kryesisht në korruptimin e sistemit dhe keq menaxhimin e fondeve. Vazhdimisht. Ne nuk do të ishim në këto rrethana nëse ky ligj është funksional. Atëherë këto janë thjesht lojra fjalësh. Është më së qartë që gjithë problemi jon lidhet me ligjin për arsimin e lartë. Edhe diçka tjetër. Tha një parafolse pedagoge më parë që Sonila Godola. Po, tha që të kërkojmë ngritjen e qeverie teknike dhe rrëzimin e sistemit. Mendoj se kryeministri duhet i marrë parasysh të gjitha këtë rast. Dhe unë flas në emrin tim dhe mendoj se nga shumë studentë që kam kontaktuar dhe që has në jetën e përditshme, kjo është mundësia që po themi është mundësia më reale, është mundësia më e mundshme. Dhe e mbështes kategorikisht dhe mbështes plotësisht. Në qoftë se kryeministri nuk e merr parasysh kërkesat, atëherë protesta me përshkallëzimet e mundshme mund të arrijë deri këtu. Edhe e fundit, mund të ketë dhe tentativa që protesta të keq përdoret, protesta të merret personalisht nga grupimet caktuar të organizatave politike. Kjo protestë është studentëve, ka nisur studentëve dhe do të mpesë studentëve. Pastaj qëllime të tjera, jo të krijohet një parti ekstrem i majt, jo të krijohet një parti neomarksista, neokomunista, budalliqe të tilla, budalliqe dhe dokra që ne kemi vuajtur 45 vite më parë. Këto janë budalliqe dhe duhet mbeten në kategorinë e budalliqeve. Ne jemi për një reformim sistemi. Jani, 2 sekonda se do të kaloj tani. Vetëm një fjalë. Më bëri kushtivi që duaj tropite. Di pse?
sepse deri tani mbrojtë tezën që jo, ne nuk e kërkojmë një gjë të tillë. E binde vajzën, bravo, e vure re që duhet trokiti. Bëj shaka, je do të kaloj. Një fjalime që u përmend sistemi disa herë, mendoj që do ishte më korrekte që të ishte si tok fjalësh. Se çfarë kuptojnë njerëzit me sistem ekonomik apo politik. Në këtë rast besoj që bëhet fjalë për sistem politik, se sistemin ekonomik nuk kemi si ta çfarë të sjellim tjetër. Sot jemi në ekonominë e tregut, lirë, dhe kështu do jetë Shqipëria për shumë kohë, për sa kohë dhe bota është në një sistem të tillë. Prandaj duhet theksuar që Ti e ke për demokracinë apo Jo, përdor këtu ambicia që nga kolegja, nga tjerët, nga djali para folës. Për iniciativat për partitë të reja apo që duhet të rrëzuar sistemi, them si vrejtje konceptuale. Jo, jemi në pluralizëm, është zgjedhur një herë mirë në 90-ën kjo. Nuk besoj që jemi në këtu. Talant, shkojmë ku shkojmë, konvergojmë kur konvergojmë, ne sollëm edhe pamjet e qendresës qytetare, cilat dëshmuan se çfarë ndodh dhe me 73% të studentëve që flasin për korrupsionin, me keq menaxhimin e fondeve, me pedagog të vendosur në bord administrimi që keq përdorin, vendosin paga për veten e tyre, flasin për një sistem siç tha Donaldi, siç tha Erioni kështu me radhë, shkojmë ku shkojmë, qëndrojmë tek pedagogët dhe ke vetingu i famshëm i tyre. Fakti është një nga pikat. Unë besoj që është pika kryesore dhe do i bie shumë dakord me paraforsin, me djalin. Tha që kemi një ligj të arsimit lartë që tashmë ka dështuar dhe studentët dhe masa popullore që është aty në rrugë tregon. Sigurisht që të shfuqizosh një ligj do të thotë të krijosh një ligj të ri. Pra një ligj shfuqizohet në momentin që ti miraton një ligj të ri. Dhe nëse ne nuk bëjmë vetingun në akademi, pra dallojmë të aftin, atëherë atë ligj do e bëjmë po ata. Pra ata që e kanë bërë dhe e kanë shkatruar këtë arsim. Dhe unë ka marrë vesh nga studentët që studentët nesër do e bëjnë organizimin atje te godina ku ka filluar arsimi shqiptar, pra universiteti tek korpusi universitar. Ajo është një domethënie shumë e madhe, për shkak sepse aty ka marrë fillimin universiteti, aty është bërë themelimi i Universitetit të Tiranës, ku kanë lindur gjithë universitetet tjera, dhe duhet të rifillojë ajo që duhet konsideruar rithemelimi i Universitetit të Tiranës. Dhe të gjitha këto që qendresa qytetare ka treguar me punën të jashtëzakonshme që ka bërë, ka treguar që kemi bord administrimi dhe rektorat të cilët kanë vjedhur studentët në 28 vite në mënyrë të jashtëzakonshme. Pra, me paranë publike, me paranë e studentit, ata i kanë futur në xhepat e tyre duke krijuar pasuri miliona euro. Është një gjë që i konfirmoi kryeministri i vendit me zë dhe figurë përpara 20 ca rektorëve. Dhe unë kam një kërkesë dhe i drejtojmë kryeministrit të vendit. Kryeministri i vendit, nëse ti me zë dhe me figurë the që ata rektorë janë të vjedhur, që kanë krijuar miliona euro pasuri në kurrizë të studentëve, ti ke mundësinë që përmes Ministrisë së Arsimit ti pezullosh ata rektorë dhe presidenti ti shkarkoj. Ky do ishte fillimi i një procesi për të reformuar sistemin arsimor dhe për të bërë vetingun në akademi në mënyrë që studentët nesër të kenë cilësi, të kenë pedagogë të cilët kanë dije, kanë çfarë të japin studentit, pedagogë cilët i frymëzojnë dhe jo i shkatrojnë të ardhmen dhe të filloj procesi kontrollit të cilësisë në universitete. Në fakt është një kërkesë që vjen për herë të parë dhe duke patur parasysh edhe një lloj valvule shkarkimi që kryeministri të paktën në ditët e fundit ka tentuar ta kaloj tek rektorët dhe dekanët lidhur me paaftësinë e tyre për të menaxhuar ato fonde. Kryeministri i vendit ka hequr gjithë përgjegjësinë nga vetja, sepse Ministria e Arsimit në radhë parë mban përgjegjësi për gjithë procesin që ka ndodhur. Ku ka qenë Ministria e Arsimit? Sepse Ministria e Arsimit është një institucion kontrollues. Nuk e kuptoj si mund të jetë një ministre sot ende në zyrë me ato çfarë ndodhi në rrugë. Edhe tu nuk mban përgjegjësi as një qeveri majtas dhe djathtas për gjithçka ka ndodhur në 28 vite. Ka pas shiko do me miliona euro janë hedhur për konvikte. Shiko kushtet ku janë konvikte. Ku ka shkuar ato para? Domethënë si është e mundur që në vitin 2018 në 12 metra katror të jetojnë 4 veta dhe të jetojnë ato kushte mizerabile. Ku ka qenë kryeministri i vendit për gjithë këto vite që janë vjedhur në 5 vitet e fundit? Po sigurisht që është e mundur rritja e GDP-s për arsimin, se është një premtim elektoral. Por a ka garanci këta të rinj që edhe po u rrit buxheti, ato para nuk shkojnë atje ku hidhen? Pse nuk ka librari, pse nuk ka internet në për auditore? Taulan, më qëndro këtu se më ke sjell në temën për cilën kam ftuar dhe Aurorën dhe kam ftuar ekskluzivisht për këtë gjë. Aurora e para është producente ekzekutive biznes në televizionin A2, është një ndër gazetarët më të njohura të ekonomisë dhe ke bërë një mbulim që unë e kam ndjekur me shumë interes edhe nëpërmjet grafikëve dhe shifrave
dhe asaj që mund të konsiderohet si zemra e rëndësishme e kërkesave të studentëve. Aurora, në fakt, janë shumë të dhëna, të cilat unë kam parë pak më parë edhe grafikun e pabarazisë, ku Shqipëria rezulton aksesi të varfërve në arsim është më i ulti në të gjithë rajonin. Po të marrësh edhe anketën e cilësisë së jetës, zhvilluar nga Komisionet Evropian, Vendet Bashkimit Evropian dhe ato kandidate për të antarësuar, Shqipëria ka nivelin më të ulët të kënaqësisë me arsimin në vend, gjë që dhe për të mos hyrë pastaj në pjesën e të dhënave lidhur jo vetëm me buxhetin e alokuar për arsimin, por edhe të një pabarazie të theksuar. Në fakt, e ndjen këtë që është një protestë për arsimin apo edhe një protestë për pabarazin? Arsimi është një pjesë shumë e rëndësishme e jetesës së gjithëve, është edhe për prindërit sepse kanë fëmijët, edhe të gjithë të rinjt apo dhe ata fëmijë të cilët do rriten në pas do synojnë të bëjnë një karrierë. Kështu që dhe kjo është arsyeja që të gjitha qeverisë shpeshherë abuzojnë me atë modelin e famshëm ekonomik dhe thonë që arsimi është një ndër sektorët që është bazik dhe prioritet për ne. Por duhet kuptojmë një gjë që prioritet për një qeveri është nëse ti jep fonde ose financime për ta bërë prioritet. Nuk ka prioritet me fjalë pa fonde nga mbrapa. Ne rikthehemi sot dhe themi që sektori i arsimit është i nënfinancuar në Shqipëri. Ke vetëm 3.1% të prodhimit të përgjithshëm kombëtar, ndërkohë që vendet e tjera të rajonit në atë le të themi hapësirë televizive që ne i dham pikërisht pjesës analizës ekonomike të protestës studentëve është që vendet e tjera kanë nga 3.9% të GDP-s që fillon Serbia deri në 4.6%, 4% që ka Kosova, 4.5% që ka Maqedonia. Kryeministri ka argumenti që baza nga jemi nisur ne ka qenë e ulët, kështu që por është edhe një gjë, nëse marrim për një moment pikërisht argument të kryeministrit, që ne kemi nisur bazë të ulët dhe e kemi rritur. Ku vën këto para? Pyetja më me vend, ku shkojnë këto para? Le të marrim të dy elementët, për të bërë një analizë edhe njerëzit edhe të gjithë studentët kuptojnë. Kemi përndodhemi përballë dy realiteteve. Kryeministri thotë unë kam dhënë para. Dakor, ke dhënë para. A ka një kontroll të institucioneve mbi mënyrën se si shpërdoren parat? KLSH-ja thotë 957 Kjo është e vërtetë. Milion euro. Janë nxjerrë abuzime jo vetëm nga universitetet, por gjitha institucionet. Po kuptojmë që KLSH-ja është një institucion që enkas nga qeveria është dobësuar ndjeshëm. Ne kuptojmë që asnjë rekomandim që KLSH-ja jep nuk merret në zbatim. Edhe ato që çohen në prokurori asnjëherë nuk zbatohen. Pra, ka qenë le të themi një lojë kungulleshka, shkur dhe qeverisi i ka interesuar që të dobësojë kontrollin e lartë të shtetit, pikërisht që rekomandimet e tij apo ajo që vihet në pas të mos bëhet shumë e besueshme. Dhe kjo ndodh pastaj në luftën mes institucioneve që në final është e dëmshme për gjithë. Ajo që është qeveri sot nëse do dalin në opozitë dhe në sjelltas. Dhe ata që dëmtohen janë njerëzit. E dyta, mua më duket shumë qesharake fakti që kryeministri del dhe thotë që unë nuk e dija dhe mora vesh nga studentët si është situata. Kjo është shumë qesharake se ti të kesh një sektor prioritar, ti japësh 3.1% të GDP-s dhe thua unë nuk di ku shkojnë parat, është qesharake. Për më tepër, pastaj, për te kësaj, një unë mund të kuptoj dhe po marr edhe me naivitetin më të thellë, po them që nuk mund t'i di të gjitha, po ka një staf i cili paguhet për këtë gjë. Ka këshilltar për arsimin, siç ka këshilltar për ekonominë e çdo gjë tjetër. Mos jesh në dieni këta njerëz cilët ti paguan se ku vën lekët, pra topi nuk kalohet kaq kollaj. Nuk po flasim për një kategori shumë të vogël dhe ti mund ta kalosh, po flasim arsim shëndetësi. Sa flitet për ekonominë dhe për mirëqenien për jetën ekonomike, sociale, politike të një vendi, flitet arsim dhe shëndetësi, nuk flitet gjë tjetër. Dhe sot ke familje të tëra që kanë rroga, kanë punë të mira dhe po e lën këtë vend pikërisht sepse nuk janë sigur për fëmijët e tyre. Po e lën pikërisht se nuk kemi arsim të mirë, nuk kemi shëndetësi të mirë. Në fakt është shqetësuese kur shikon që Shqipëria pas Haitit apo vendeve të tjera afrikane që kanë dhe luftra civile është e katërta në botë. Pra, e gjitha kjo nuk është një përgjegjësi që ti mund ta shkarkosh kaq. Aurora, përpos përgjegjësisë në këtë rast zinxhirit që ti e argumenton. Kërkesat e studentëve nisën me tarifat e natyrisht ju ka vatur deri në kock, patjetër do t'ja fjalën, po ta mbaroj mendimin secili. Ju ka vatur deri në kock, fika, natyrisht, edhe ata e din përballjen me prindrit e tyre pa mundësinë e tyre. Në thelb, është kjo një krizë modeli? Një krizë ekonomike dhe fundi një modeli i cili në fakt në thelbin e tij ka pasur vetëm privatizimin pa fre, vetëm shpërndarjen e fondeve në një grup njerëzish, krijimin e një oligarkie të fuqishme. A janë në thelb të lidhura ishe? Po sigurisht, sepse në finale buxheti i shtetit është ai që është 3.8 miliard euro. Është një thes në cilin ne paguajmë ca taksa dhe e thon ndryshe grumbullohen në këtë thesin. Dhe ajo që qeveria bën është që këto parat që ne i paguajmë në taksa e tatime i rishpërndar në sektor të ndryshëm. Dhe ajo që ndodh sot dhe që bëhet dhe që kryeministri ka shumë vështirë, domethënë ta bëj, edhe sikur me dëshirë shumë të madhe, të kishte mundësi të bënte, ta çonte 5% për të qetësuar situatën, që pra për mua është shumë shqetësuese. Që
Që të mos kesh një vizion dhe përballë një, le të themi, një proteste të një grupi të caktuar, ti të ndryshosh gjithë politikat e tua, sepse sot janë studentët nesër do të ngrihet një grup tjetër. Mund ngrihet shëndetësia, pas nesër të ngrihet minatorët, të gjalin të gjithë, sepse secili është në të drejtën e vet. Kjo reformë është klienteliste, ka hyrë marrëveshje me disa, po natyrisht ka prova për këtë. Shikoni, më falë që të ndërpreva, po duhet seksuar kjo. Dhe në momentin që është ky thes i madh, bëhet diskutimi si do ndahen parat, si do bëhet realokimi. Dhe këtu është problemi i qeverisë dhe i gjitha qeverive. Nëse ne themi prioritet, ti duhet të dish se sa lek do japësh sot, sa do japësh vitin tjetër në bazë të rritjes ekonomike që do bësh të buxhetit faktik, sa do japësh pas 2 viti, 3 vite. Pra, Aurora, ti mendon që kryeministri është në një situatë ku duart I ka të lidhura? Nuk e bën dot, sepse është një gjë. Me shumë dëshirë do e bënte, por le ta flasim praktikisht dhe ta kuptojnë edhe studentët. Unë prandaj të ftova sot për këtë shpjegim. Duhet ta kuptojnë dhe studentët. Me gjithë dëshirën shumë të madhe, që të jepet sot nga 3.1 në 5, që kanë shumë të drejtë, për mua është paraja nga shpenzuar më mirë. Në qoftë se do vente në arsim 5%, jam plotësisht dakord. Por sot, kjo gjë është e pamundur të bëhet, sepse ato para që janë 2% e GDP-s dhe shumë, duhen marrë nga një sektor dhe të çohen te arsimi. Ku do ja marrësh? Asfalti. Dakord, pra, po janë lidhur kontratat, ke shumë të drejtë, po janë lidhur kontratat, ke shumë të drejtë. Erion, po them të njëjtën gjë, por ai asfalti ti e di shumë mirë që është në kontrata. Taksat e korporatave të mëdha apo s'bëhet? Më dëgjoj pak, sepse taksat I ke xha. Korporatave 15%. 15% e uli me 8% tani, sepse I ra riinvestimi që bënin kompanitë, është revizioz, nuk është aq kollaj. Unë jam dakord me ty të asfalti, do ishte gjëra parë. Aurora, vetëm një moment sa të rregullojmë pak mikrofonin, se ka vetëm një moment. Ishte studenti aty, po, kaloj pak mikrofonin? Kaloj pak, po. Se u fal shumë për konviktet dhe nuk u fal konkretisht se si janë kushtet atje. Konkretisht, I pe pamjet dhe njëherë pamjet. Jemi vetëmi televizion që jemi futur. Nuk e themi si jemi futur. Ja dolëm me gjithë pa mundësin që është për të siguruar, jemi vetëmi që kemi dhënë dhe me konviktet jemi marrë seriozisht. Kam jetuar për 5 vite në konvikt dhe u shkëputa para disa muajsh sepse mbarova studimet master. Po. Që nga viti I parë kam qenë një mbështetëse e fortë që ato kushte të përmirësoheshin. Që nga viti I parë që bie në vitin 2013 kur unë nisa studimet. Po. Gjatë çdo vit u premtuar që do përmirësoheshin kushtet, bëj fjalë për kushtet minimale që siguroheshin të paktën letra higjienike. E lexuam dhe sapun. Sigurohej higjen, sepse kam qenë edhe pjesë e mbështetëse e qendrës së qytetarit në studimin që është bërë në qyteti studenti dhe fatkeqësisht asgjë nuk u përmirësua. Sot, ndonë se unë jam shkëputur për disa muajsh, shkova në qyteti studentit dhe takova disa mikesha të mijat. Dhe aty jetonin, ishin përshtatur në një dhomë, dyshe, dhe ishte shtuar një krevat tjetër dhe ishin 3 veta, dhe nuk ishin as balkon. Të gjithë rrobat dhe në ditët e shiut, ato detyroheshin që t'i thanin brenda, t'i thanin në karrige, t'i thanin mbi krevat. Aty është vetëm I lavamain që ato lajnë enët, që lajnë fytyrën, që lajnë dhëmbët, që kryejnë të gjithë nevojat e tyre dhe asgjë nuk është përmirësuar. Që nga 2013 është premtuar që ato kaldaja do vishin punë, kaldaja që janë të montuara, dhe ato nuk u vënë në fakt kurrë në punë. Edhe sot çfarë ngrohen studentët? Ngrohen me rezistenca të cilat gatuajnë ose kanë marrë rezistenca të vogla me vete, që janë I kanë marrë nga shtëpitë. Nga shtëpitë. Dhe sa I përket sallës së studimit, ato janë shumë të vogla dhe aty është vetëm një kalorifer me cilin ngrohen. Domethënë, unë I mbarova studimet, bëra çfarë bëra, sot jam punë, dola në treg, është tjetër gjë, po përmendoj për brecat të ardhshëm. Kam vetëm një vit diferencë nga gjithë ndoshta mushatarët që janë këtu. Por që studenti është ardhmja dhe nëse studenti nuk jeton mirë, nuk flen mirë, E drejt. Endri, sepse më solli Aurora në një pikë. Po, patjetër janë. Çmimi më I shtrenjtë metër katror, rreth të bllokut, se paguajnë 750.000 lekë, po jetojnë në 3 veta në 10 metra katror. Po ti biesh lapsit, ajo tarifë është më e shtrenjtë se të marrësh një shtëpi me qeran mes bllokut. Për metër katror gjithmonë. Aurora më solli Endri në një pikë. Ke tranzicion. Jo, e solli në një pikë shumë interesante, se po thoshte Aurora me të drejtë. Studentët duhet ta dinë sot, me gjithë dëshirën e mirë që mund të ketë kryeministri, ato para o do merren nga një sistem të shkojnë ke tjetri, po në fakt ajo që vuan është publikja. Dhe ti sot nuk ke vetëm një arsim publik problematik, ti ke shëndetësinë publike, televizionin publik. Domethënë, duket sikur Ty gjëra. Po. Tani mendoj një prind që I thot fëmijës, ti je drita syve të mi, ti je prioriteti im. Po. Na 1.000 lekë, edhe pastaj zë dashnore dhe I lë 100.000 euro dashnores. Dakor? Tash kush është prioritet për të? Fëmia apo dashnorja? Tani ky kryeministri do paguajmë neve nga taksat tona 12.5 milion euro
për koncesionar, për këta dashnorët e kryeministrit, dakord? Ndërsa për arsimin e lartë do pagojmë 7 milionë euro. Tash kush është prioritet? Më thuajti mua. Janë fëmijët, janë studentët, apo janë këta që i vardisen rreth e përqarë kryeministrit? Sepse infrastruktura u shpreh kryeministri shkon në funksion. Po ky pra është problemi, dhe po thënë s'kam para, po s'ke para mos i çon lekët, ja jep lart e poshtë për klientin. Kjo është arsyeja. Tani, më more pak shëndetësisë, është rasti më interesant. Merr për shëndetësinë, ka lënë parat e botës, pra parat tona normalisht, për koncesion, për të bërë check-up. Shkon qytetari, bën check-up, kupton që ka kancer dhe s'ka ilaç për kancer. Ta kupton të ku jemi? Pra, ja tha kryeministrit ajo që i tha nuk ka navastin, ta nuk trajtohem dot. Dakord? Dhe ky kryeministri çon parat ke klientët që i bëjnë check-up qytetarëve, që mund t'i bënte shumë mirë spitali i vet, dhe ndërkohë nuk le asnjë para për trajtuar kur ti e merr vesh që je smur, dakord? Tani pak e tranzicionit sepse unë e kuptoj studentët dhe nuk kanë fajin. Domethënë, që kur janë rrit vegjël i kanë thënë mos u ndje, mos fol në klas, mos u merr ti, mos u merr me politikë etj dhe e lidhin politikën me partinë. Dhe janë zhgënjur, sepse i vjen opozita, herë ka qenë Rama, tash është Basha, Monika etj. Ata vinë, gjëja merren në politikë dhe hallin e kanë që të vinë dhe të vjedhin vetë. Më kupton dhe nga kjo kanë ankthi që mos u marrin politikë, por ka diferencë midis partive që kanë qëllim për të ardhur në pushtet dhe politikës, që do thotë të merresh me problemin strukturor të organizimit të shoqërisë. Tani ajo që realisht ndodh është që ne nga kjo pika e tranzicionit, se tranzicion do thotë shkosh nga pika A në pikën B. Në 90-ën u premtua që ne do bëjmë si Shqipëria do të bëjë si gjithë Evropa. Ende sot studentët atë bërtasin. Po pra ka mbaruar. Unë me këtë nisa emisionin. Po pra dhe kemi arritur pika tranzicionit, ka politika që ne morëm përsipër, që ishte ç'a është shtetërore është keq, ç'a është private është mirë. Dhe ky kryeministër e ka çuar në maksimum këtë pikë, po nuk ka nisur tani, ka nisur që në 90-ën, privatizim i çdo pasurie kombëtare, i çdo pasurie natyrore ta marrë privat, ta menaxhoj privati e kështu me radhë, dhe kemi ardhur këtu që shteti është i rrethskosur, sepse e marrin këta klientët privat. Dakor? Kjo është fundi i tranzicionit. Ky është modeli ekonomik dhe politik që kemi zhvilluar. Tani, po nuk e adresove këtë. Si do ta zgjidhësh problemin? Tani ti të ke njëri të smur, ka marrë infeksion, është duke vdekur dhe ti thuhet, shiko, mos u merr me gjithë trupin, por shiko se mos i rregullon thojin. Pra, kjo ka infeksion total në mënyrën në politikat e zhvillimit, në rolin që duhet ketë shteti dhe çfarë prioritetesh duhet ketë qeveria. Në fakt nuk e di si përjetojnë studentët, po talenti për shëndetësinë, se unë jam vetë unë jam pjesë e shëndetësisë. Pari njëherë do jap një mesazh që më ka ardhur, që thotë që të njëjtën dekania pra nesër ka ftuar kryeministrin e vendit për të bërë një monolog sërish. Cila dekane? Dekania e më duket e fakultetit të stomatologjisë, tek Universiteti i Mjekësisë. Nesër apo pas nesër? Nesër. Të njëjtën, më fal, pas nesër, ndjes. Zoti kryeministër duhet t'japi fund këtyre monologëve. Shëndetësia është në një gjendje skandaloze. Ata specializantë atje nuk paguhen. Paguajnë 1.200.000 lekë, rreth 1.200.000 lekë vjetra çdo vit. Ka student nga mjekësia apo stomatologjia? Ndërkohë që në çdo vend të botës specializantët paguhen. A e di ti që të mjekësia që dalë dhe të vetingu, ke shefa shërbimes që nuk kanë specializim për atë specialitet, pra le themi ka kardiokirurg, të cilët nuk kanë specializim kardiokirurgjie, kanë qenë kardiokirurg të përgjithshëm, kanë operuar për 2 vjet, 3 vjet zemra dhe janë bërë kardiokirurg vetë. Dhe ata trajnojnë brezatëri. Kjo është e rëndë. Dhe kryeministri bëj monolog me këtë gjendje, dhe kështu është edhe endokrinologjia dhe nefrologjia, se ka pasur ankesa. Çështja është çfarë lind edhe nga letja e vëmë emrin si të duam. Monolog, dialog, çfarë del në fund të ditës. Dhe zoti kryeministër të mbaj përgjegjësi do thotë të mbash përgjegjësi mbi ato që kanë ndodhur. Aty ka një rektor, aty ka borda administrimit tek Universiteti i Tiranës, sepse konkursi i shefave të shërbimeve kur u bë? U bë para 2 javësh. Dhe u bë ndonjë ndryshim, 95% u ripërsëritën. Ata janë pa titull akademik, pa botime, pra e kanë marrë titull akademik në kundërshtim me ligjin e arsimit lart. Kush i ka dhënë ato titull akademik? I kanë dhënë ata rektor që kanë qenë aty për disa. Pra sistemi riprodhon vetveten. Riprodhon vetveten. Të marrë masa, nëse ai kërkon që të fillojë një proces të reformimit të sistemit arsimor, që fillon nga rektorët, pastaj kalon te Ministri i Arsimit dhe të evidentojnë më të mirët përmes procesit vetingut, dhe ata pastaj japin gjithë tyre të rinjve, atë ëndër që ndrojnë gjithë, që të kenë një arsim cilësor, që ju jep një diplomë që ju vlen, që gjejnë punë dhe jo të kenë një diplomë siç është sot, që ty nuk njihet nga shteti shqiptar dhe nga Bashkimi Evropian, mbaron për agrobiznes dhe përfundon pjatalarës në Itali. Kësaj duhet i vi fundi. Vajza? Po. Më mbrëma, unë jam studente gjuhës dhe letërsisë pranë Universitetit të Tiranës.
Në fakt, unë jam një ndër ngelësit me mesatari 10.0 deri tani që jam bashkuar protestës që ditët e para. Edhe pse shumë pika nuk më prekin drejt për së drejti, por mendoj se kjo protest, përpara se t'jetë reformuese dhe transformuese në aspektin institucionale dhe ligjor, është reformuese në aspektin e mentalitetit dhe të mendësisë. Si të thuash, u zhbë miti se rinia shqiptare është apatike, se rinia shqiptare dhe studentët në veçanti nuk reagojnë për çështje imediate apo për çështje që ata drejt për drejti i shqetësojnë. Dhe këtu unë shikoj si pikë kthese në procesin e stërgjatur të tranzicionit të historisë së shoqërisë shqiptare. Ju falenderoj shumë për mundësinë që na jepni për të ngritur edhe për trajtuar problematika që ne gjatë këtyre ditëve nuk kemi pasur mundësi t'i themi. Po bëjmë një dialog në distancë. Pikërisht. Unë dua të flas për çështjen e ekselencës dhe për mënyrën se si ekselenca trajtohet në shoqërinë tonë. Po marr rastin tim, por dua ta përgjigjsoj dhe flas edhe në emër të gjithë atyre studentëve, të cilët janë të prekur nga ky fenomen. Është një fenomen qesharak, por unë dua ta ndaj me ju sot. Që prej gjimnazit kam qenë një studente ekselente, vazhdoj edhe në fakultet me të njëjtat nota dhe përveç bursës financiare nuk kam pasur as edhe një lloj shpërblimi, por do theksoja vlerësimi moral nga ana e shtetit shqiptar. Janë organizuar takime vit pas viti me studentët ekselent dhe unë në fakt nuk jam lajmëruar për asnjë të tillë. Nuk e di si qëndron problemi, nuk e di cili në fakt është fajtori për këtë mos lajmërim, por di të them që jam surprizuar vetëm në momentin kur i kam parë nëpërmjet kronikave të lajmeve, show televizive që kryeministri ka zhvilluar edhe me studentët ekselent, të cilët në shumë të rasteve nuk e kanë merituar të jenë përzgjedhur në ato takimesh. Ka dalë një listë me bursat e shpërndara për student, ku unë kam parë disa debate shumë interesante, edhe në rrjetet sociale, midis njerëzve njohës të mirë edhe të arsimit, ku një pjesë që kanë marrë dhe bursat është ndjerë e thirrur në kaos, sepse është thënë jemi përmendur me pa të drejtë, por aty kanë qenë njoftimet është thënë, mjafton të klikohej në faqen në adresën ku është ndarja e bursave, ku mund të marrësh informacionet e domosdoshme. Pra, ka qenë ky pretendim nga ata që janë ndjerë të thirrur në kaos. Ndërkohë që nga ana tjetër është një pjesë që thotë deri tu ka pasur një mungesë informacione dhe transparence. Sigurisht, është një mungesë totalisht e informacionit, mendoj, dhe vetëm ata të cilët i marrin vesh në mënyra të tjera klikojnë në këto lloj adresash. Por problemi im në fakt ishte pikërisht ky. Mënyra se si maskohet e ashtë quajtura ekselencë apo elitë e shoqërisë shqiptare, studentët ekselent të së ardhmes, dhe rasti më i fundit, rasti më paradoksal është inaugurimi i linjës Air Albania, ku kryeministri zhvilloi edhe një fluturim me studentët ekselent. Avionit ju vu emri i një prej poetëve më të mëdhenj të letrave shqipe, siç ishte Las Gushi, dhe në fakt aty në mënyrë paradoksale mungonin studentët e letërsisë. Kjo gjë mua më duk personalisht qesharake. Unë e di shumë mirë përse bëhen këto lloj përzgjedhje, sepse qysh prej gjimnazit dhe deri tani në fakultet, studentët ekselent, të cilët janë thirrur për këto takime, unë po e them sot janë bërë mbi baza të bindjeve politike. Unë si Matilda nuk përfaqësoj asnjë parti politike, përfaqësoj veten time dhe do përfaqësoj emrin tim deri në fund, por më zhgënjim fakti që atyre studentëve ose atyre njerëzve të cilët duan të ndërtojnë jetën e tyre personale dhe profesionale në këtë vend, me merita dhe me sukseset që në fakt kanë investuar mund dhe djerës dhe net pa gjumë, sot jam në statusin e studentit dhe nuk numërohen e të pa gjumë për të arritur ato rezultate, por edhe për të formuar si personalitet, në fakt nuk u jepet vendi që u takon. Dhe prandaj ne detyrohemi të aplikojmë për të ndjekur studimet jashtë. Dhe kjo në fakt është shumë zhgënjyese për realitetin e sotëm. Të falenderoj shumë për dëshmin, në fakt, e cila vlen për gjithë studentët, ka gjithë kohës që ma kërkon. A mundera me nërhypa? Jo, nuk ka le fare, jemi të gjithë në një forumi është i hapur, dhe diçka tjetër. Sot kryeministri mori 3 orë për të bërë dialogun e tij. 3 orë e ka marrë edhe unë nga departamenti i informacionit, po edhe nga presidenti i Ora News për të bërë. Si? E moderonte vetë takimin. Dakor, edhe unë po përpiqem me mënyrën time. Edhe unë po përpiqem. Më thuaj. Okej, unë po vazhdoj vetëm pak idenë e vajzës, nuk e di kush profesor e tha para disa ditësh diçka shumë bukur.
Ne jemi nga vendet paradoksale, kemi ekspert kimik, kimist pa laborator kimike, kemi ekspert fizikant pa laborator fizike, kemi çdo ekspert të mundshëm, çdo ekselent në çdo student, por nuk kemi asnjë gjë për t'i mbështetur. Kjo është pak absurde, është komplet paradoksale. E doja vetëm të vija pak e protesta e studentëve, ke 2 djem këtu që thanë gjëra shumë bukura dhe për të sqaruar diçka që Donaldi tha, që është shumë e rëndësishme të kuptohet që protesta nuk ka lind nga asnjë lëvizje politike, ka lind nga studentët, dhe është kjo që e bën këtë protestë më të rëndësishme se të tjerat, që jep legjitimitet, sepse nuk ka asnjë ambicion politik të studenta, nuk është se kemi 40.000 veta atje që duhen të bëhen kryeministër. Edhe në qoftë se ka ku ta gjej që midis tyre tjetë kandidati i ardhshëm për kryeministër. Më thuaj, vetëm një sekond, kush ishte që ngriti dorën me... Ishte me ngulme dhe më pa edhe me shtrëmbër, nuk duat më marrin i natë në këtë moment. Ma ka lëpak mikrofonin një sekund, se më trëmbi shikimi. Ma thuaj, troç tani. Nuk e bëra për faktin që të trëmbje shikimin tuaj, por... Dua vetëm të jap fjalën, kjo është ideja. Faleminderit. Nëse ka një arsye që unë jam bashkuar protestës që ditën e parë, ka qenë fakti vetëm që për fatin tim të keq jam diplomuar në Universitetin e Elbasanit. Për fatin tënd të keq? Mendoj që ai është një nga universitetet më holokaust që mund të ekzistojë në Universitetet e Shqipërisë. Kthe një fjalë shumë të rëndë, një krahasim ku pedagogu hapuna i kërkonte lekët, ku pedagogu thyente kodin etik dhe vinte i pirë në auditor, ku pedagogu nuk pyeste askënd nëse duhet ta ndiste apo jo cigaren. Më gjërat brutale që mund të më kenë ndodhur në jetën time kanë qenë në atë fakultet dhe unë kam studiuar tek shkencat e edukimit dhe ja bëj sfidën hapur dekane sot që ta publikoj doktoraturën. Ajo ka mbaruar për cikël të ulët dhe drejton fakultetin e shkencave të edukimit. Pra është një sfidë hapur, përsërit edhe një kërkesën të dhem te kamera. I bëj kërkesë hapur që të publikoj doktoraturën. Mendoj se 80% e saj është plagjatur. Vi nga një sistem ku pothuajse të gjithë pedagogët në atë fakultet janë të korruptuar dhe jam këtu për të ngritur zërin sepse treqereku i studentëve atje janë të shtypur dhe e kanë me frikë që ta përmendin apo ta thonë këtë gjë. Mendoj që atyre pedagogëve tani u ka ardhur fundi dhe tani vërtet dëgjohet zëri jonë. Unë kam një pyetje për këtu që ju që jeni këtu në këtë sallë. Në programet e kolegëve të mi, apo dhe në programet e mia, her pas here qarkullon një zë që një pjesë juaja janë të ndjen të frustruar. Kanë frikë që të vinë të flasin. Dua t'ju bëj një pyetje, por dua të jeni të sinqert. Në 14 ditët e protestës, kur dolët me brullin energjinë dhe entuziazmin, dhe më pas u sulmuat gati u vut në qendër të një zjarri të fuqishëm sulmi nga të gjitha anët për caktime të ndryshme etj. Keni pasur presione? Kush ka ndjer presionet, ma thot? Po, ma thuaj. Atëherë, unë studioj për psikologji dhe është shumë e lehtë për me vure frikën që kanë studentat edhe ne në Shkodër, domethënë 2 ditë e parë të protestë kena bërë thirrjen vazhdimisht që me përsëriton në kor ne nuk kena frikë, sepse ishin strukun, edhe pse kishin dalë aty te protesta, realisht ishin strukun. Kjo është e para. E dyta, ushtru parë çështja që buxheti i shtetit nuk mundet me shku në 5%. Unë du me ritheksu që është krizë sistemit. Pse? Sepse në Universitetin e Shkodrës del në buxhet që përdoren 600.000 lekë vjetra për stirolapsa, ndërkohë që ne në fakultetin tonë nuk kena një videoprojektor. Nuk ka videoprojektor? Nuk ka videoprojektor. Gjithë fakultetin? 25 milion lekë shkojnë për fonin e një ceremonie diplomimi. Pra një foni që nuk shkojnë shumë se 450.000 lekë vjetra, 25 milion. Dhe di çfarë është e bukur sepse unë vajta në një ceremoni diplomimi për treguar se çfarë gjendje ne jemi dhe ata që na drejtojnë. Në ceremoninë e një diplomimi Shqipëri recitoi. Pra, mbaroje me një diplomim, s'ka nuk po e përmend dekën se pak rëndësi ka, ai ishte profesionist dhe në ceremoninë e diplomimit recitoi. Të gjithë pedagogët dhe stafi pedagogjik merrnin fjalën nga çdo 1 minutë për të dhënë një mesazh. E di si ndodhet në gjithë botën universitare që është e zhvilluar. Ceremonia e diplomimit është fillimisht e hap drejtori i institucionit apo dekani apo çfarë me një fjalë përshëndetse. Është studenti që ka student speech, pra fjalimin e studentit,
dhe zakonisht ftohet një profesor nga jashtë për dhënë një këshill studentëve për karrierën e mëtejshme dhe shpërndajnë diplomat. Kurse në atë, për shembull në atë ceremoni, u shpërndan që unë isha e gëzuar se do isha në atë kohë isha zëvendës ministër, isha e gëzuar që do shpërndaja, mendova diplomat, shpërndashin certifikata ekselence. Dhe problemi tek ne është se ne prodhojmë 30, 40, 50 ekselent, pra kemi 100, gjysmën ne prodhojmë ekselent. Pra kjo është një mashtrim i madh që i bëhet të rinjve shqiptar. Dhe për çfarë po luftojnë të rinjt shqiptar, që unë dua ta përmbledh shkurt duke parë edhe disa postera që kishin dalë sot. Ata luftojnë për një arsim cilësor. Një arsim i cili, siç e thash edhe më parë, është një profesor i cili i frymëzon, që ka dije dhe transmeton njohuri. Ata luftojnë për një arsim bashkëkohor, një arsim i cili i jep një diplomë që njihet në vendet e Bashkimit Evropian në mënyrë që të jetë ekuivalent me atë vendet ku ne do aderojmë. Ata kërkojnë një arsim i cili i fuqizon. Çdo thotë i fuqizon? Do thotë që ai të gjej punë nesër. Ne në 60% e gjimnazistëve, dhe ky është mashtrimi i radhës i madh që politika shqiptare 28 vjeçare i bën, shkojnë në universitet. Pra 60% ne i prodhojmë intelektual. E disa përqind në botën perëndimore është diku te 15-20% ose ndoshta më pak. Ajka. Shkojnë në shkollë profesionale. Dhe di pse bëhet 60% këtu tek ne? Një, e para sepse mashtronat e të riun i thotë që ti do të bëj me diplomë, dhe ai nesër nuk gjen punë, përfundon pjatalarës apo në call center. Dhe dyta, për të justifikuar që papunësia tek ne është e ulët, sepse ai ka status si student dhe nuk dhe si till nuk llogaritet. Në fakt tu më qëndro Tavlet. Dhe ta mbaroj edhe pak. Dhe kjo çfarë kërkojmë? Kërkojmë arsim për të gjithë, të jetë i aksesueshëm, arsimi. I aksesueshëm, dhe nga ai që nuk e ka se pabarazia është e llatarshme, kjo është një betejë dhe për pabarazin. Ti këtu vëre një raport midis të varfrit dhe të pasurit, mundësisë aksesit në arsim dhe mundësive që jepen. 17 vende në Bashkimin Evropian e kanë me tarifa zero. Me tarifa zero. Dhe ka një gjë, përveç se për ta bërë të aksesueshëm dhe për të ulur pabarazin. Një mënyrë tjetër si një qeveri mund ta bëjë të aksesueshëm është duke i dhënë kredi studentore studentit me interes zero për një 10 apo 15 vite për të shkruar pasi gjen punë. Kjo nuk njihet fare. Dhe për ta mbaroj dhe dy gjëra të vogla me politika transparente dhe llogaridhënëse. Çfarë do thotë transparente dhe llogaridhënëse? Ku shkojnë ato lekët tona? Kush mban përgjegjësi për ato lekët tona? Për lekë paranë publike dhe për paranë e studentëve. Po për ata pedagogët të cilët nuk kanë diploma, kush mban përgjegjësi? Deri sot nuk ka kthyer askush përgjigje. Fajin e ka sistemi, është gjetur edhe është edhe një retorik. Faji është gjetur në 28 vite, faji është dhe shpërndahet në kohë. Me 30 sekonda. Tu faj ka qeveria që nuk mban asnjë përgjegjësi, po ka faj edhe opozita. Sepse opozita ka drejt ta çojë në referendum, të përgatitë një projekt ligj. Ka drejt që atë rektorin ta çojë përpara përgjegjësisë dhe ta dënojë. Se i ka gjitha instrumentat. Opozita ka deklaruar që do kthehet në parlament për të mbështetur studentin. Ka faj dhe presidenti, se dhe presidenti ka mundësinë përmes fuqisë ligjit të marrë përgjegjësinë mbi rektorët që ka dekretuar. Pra këtu është gjithë politika 28 vjeçare që është investuar në këtë mashtrim. Dakor, po jemi këtu në këtë pikë. Unë doja të kthesha një moment shumë të shkurtër te frika. Njerëzit po ishin vetëm të izoluar kanë frikë. Kur bëhen në kolektivitet, ju ikën frika dhe kështu ka ndodhur. Ju t'jap një shembull. Në fakultetin tim ka rreth mbi 7.000 studentë. Para një muaji thritëm një tryezë në fakultet. Salla gjigande, erdhën vetëm 20 studentë. Jo se s'morën informacion, kishin frikë. Kishin frikë, edhe 20 studentë. Ama kur shpërtheu, dolën 2.000, 3.000 dhe ishte diçka fantastike dhe pabesueshme. Pra kjo është çështja e frikës. Vetëm, po, më thuaj. Meqense jemi te frika, kam qenë pjesë e një momenti në fakultetin e arkitekturës, ku aty ka ndodhur diçka jashtëzakonshme. Diçka jashtëzakonisht frymëzuese, më pak se një javë, diçka e tillë. Studentët janë mbledhur të thirrur nga një mbledhje nga dekani dhe pedagogët, dhe aty është denoncuar me emër dhe mbi emër secili nga pedagogët abuzues, secili nga abuzimet që ka bërë dekani. Madje u dorëhoq një nga pedagogët. Një nga pedagogët aty u tërhoq turpshëm nën akuzat për korrupsion, për ngacmim seksual, për abuzimet e tyre. Dhe fund më të tmerrshëm për një pedagog nuk besoj se ka. Në të gjitha këto dhe frikën, kjo që ka ndodhur me protestën e ka mbyt frikën. Sot studentët nuk kanë frikë, sot studentët e kanë arrit t'ju ambyllim gojën gjithë burokracisë universitetit. Mos harroni, sot burokracia e universitetit ka vdek. Ata nuk kanë asnjë gjë në dorë, ata presin nga studentët se deri në çfarë pikë mund të shkojmë. Ne jemi në një situatë deri në çfarë mund të shkoni?
Ne jemi në një situatë kur kemi filluar duke kërkuar diçka. Sot po kërkojmë më shumë. Nesër ne duhet kërkojmë gjithçka. Sepse jemi bashkë. Nuk e di, protesta vetë na ka mësuar që mund të shkojmë shumë e më shumë. Dhe në vazhdim, në protest, bashkë me njëri tjetrin, do e kuptojmë se deri ku mund të shkojmë. Nuk të risheni. Aurora, sepse janë të gjitha të rinj, vetëm një moment, se për ju do ta bëj këtë pyetje. Jam e bindur që prindrit që u shohin tani në ekran, shqetësimin më të madh e kanë, unë jam vetë prind dhe e di këtë gjë, është çfarë do ndodh nesër me birin tim, me bijën time. Po bën një shkollë. Arsin cilësor, jo cilësor, po i dëgjojmë të tëra. Pas ka kaluar 4 vite, 3, 4 vite, 5 vite të vështira dhe se pas kam ditur edhe nuk ma pas ka thënë. Kam paguar para, janë borxhe për të shlyer në kohë se as kredi studentore nuk ka. Do dalin në një treg pune. Aurora është shumë e thjeshtë. A mund të ketë reformë në arsim pa reformuar tregun e punës? Nesër mund të jemi duke prodhuar, nesër mund të jetë një armatë pa punësh, e gjitha kjo. Ikin infermierët jashtë sa për të dhënë kështu. Këtu shkollor, këtu ikin Gjermani. Po, mund të ketë që tregu i punës në Shqipëri është kaotik dhe është një problematik komplet më vete, sepse në vite, le të themi që pas 90-s nuk ka pasur asnjë qeveri e cila të ketë bërë një orientim. Vërtet nuk e përcakton qeveria vendin e punës, sepse pjesa dërmuese është biznesi që gjeneron vendin e punës në Shqipëri. Edhe të mirat edhe zakonisht të gjithë ata që diplomohen, dhe kjo nuk është tipike shqiptare apo ballkanika, se është në gjithë botën, preferojnë biznesin privat, edhe për eksperiencë edhe për para më shumë. Ndërsa në Shqipëri ka ndodhur dy probleme. Para të gjitha qeverit, kur të gjitha partitë politike kur kanë ardhur në pushtet, kanë kultivuar idenë që nëpërmjet lidhjeve politike dhe angazhimit politik të gjesh punë në administrat. Më ndodh mua me studentë e mi. Sa herë që unë insistoj për shembull në marketing apo në një deg të re që duket që ka kapacitet, ka potencial për gjetur punë dhe konsiderohet si një deg ku ata mund ta gjejnë veten, direkt e thon, o zysha, po ne në administrat do shkojmë. Domethënë, dhe kjo shumë është e tmerrshme që një student të ketë fokus të punojë në administrat, ku pa eksperiencë pune, minimalisht do filloj specialist. Pra ky diskutimi për reformën, këtu është problemi më madh. Shkon se xhirin gomash në boshllok. Të gjitha këto ta përfundoj Olta edhe. Të gjitha këto pastaj ne se dua të ngalet këtë dy. Ne bëjmë krijojmë këtë kulturë tek brezi i ri dhe ky është gabim. E para, e dyta. Qeverit, sërish duke përfshirë dhe këtë të fundit që është përgjegjëse sepse është në mandatin e dytë, nuk kthehemi te modeli ekonomik, nuk ka stimuluar sektor që realisht të bëjë një lidhje të tregut të punës me universitetet, që ti ta hapësh deg pikërisht atje ku realisht ka kapacitet ekonomia jote. Po marr për ta bërë konkrete. Në Vlorë ke Universitetin e Vlorës. Me çfarë mund të mbahet Vlora dhe pjesa e jugut? Me turizëm. Ndërkohë që shumë mirë Universitetin e Vlorës mund ta orientosh drejt turizmit, në mënyrë që të gjithë të rinj të merren me menaxhim, të merren me shërbime dhe të gjejnë punë, të krijojnë bizneset e tyre, iniciativa dhe ta gjejnë veten në tregun e punës. Aty ka gjithçka, ndërkohë që nuk ka turizëm. Dhe ne mbetemi probleme me shërbimet në verë, themi na vjen pjata e ushqimit jo e shërbyer mirë, kemi probleme me kafet, me çdo gjë tjetër. Pra nuk gjejmë staf. Aurora hyn nëpër restorante, lokale, nuk kemi staf. Nuk ka një lidhje të tregut të punës me universitetin. Eksakt, dhe ngjan sikur kjo i gjithë ky diskutim, dhe sikur të bëjmë një reformë perfekte arsimi, ja vetëm një moment Auladi. Kesh pedagog skafista tek Universiteti i Vlorës. Si skafista, ke fakte që janë skafista? Po të bëhet vetingu skafista do dalin një pjesë e tyre, kanë lidhur me skafistat. Ke informacione? Po patjetër, e kam fjalën që po të kesh pedagog lidhur me skafistat, normalisht nuk do paradosh, dhe shumë e drejtë ajo që tha. Ne duhet të rretojmë universitetin drejt tregut. A ka kapacitete bujqësie Shqipëria? Është një nga potenciale më të ndaja ekonomike të Shqipërisë është bujqësia. Po, të gjithë prodhimet deri në lumë. Shikoj ku e ke universitetin bujqësor sot. Domate Maqedonie. Eksakt. Shikoj ku e ke universitetin bujqësor sot. Kthejmë universitetin Kardijas. E ke në një gjendje të shkatruar, ku ke, nuk prodhon ata specialistë që do i shërbejnë zhvillimit e ekonomisë në sektorin e bujqësisë, dhe ja ku jemi sot. Oltioni? Kjo është ideja. Kjo është pyetja. Në fakt, ne humbëm një shans shumë të madh në 2015 që të bënim një reformë arsimore, për arsimit lartë, po them, solide, që t'i shërbente ekonomisë. Reforma ishte doli diçka këtë tjetër, domethënë nuk ishte lidhje me sensin e ekonomisë. Patjetër mund të ishte reformë më radikale, jo populiste, në sensin që të mbyllte më shumë universitete, mbyllte më shumë deg të kota, kufizonte shumë numrat dhe të linte shumë hapësirë për shkollat profesionale. Këtë nuk e bëri shumë pak, domethënë thjesht me një mesatar 6 ose në gjë të vogël. Dhe po ta vinë edhe të protesta, pse thonë vetëm studentët e mjekësisë ose të infermerisë
që duam shkojmë në Gjermani. Sepse ata janë vetmit që kanë një lloj nivelit pranueshëm për shkollat e huaja. Aty këtu bën kundërshtim sepse këtu janë standardet e dyfishta të Bashkimit Evropian, sepse i çon në disa tani duhet ta njoh atë fushë shumë mirë, dhe nuk mund të krijojmë këtu, ato janë standardet e dyfishta të Bashkimit Evropian që së pari i vë brenda një kornize përgatitore disa mujore, i certifikon, i çon në zona shumë të largëta. Nuk ka rëndësi fare zonat e largëta të Gjermanisë janë qendra e Tiranës. Flasim realitetin siç është dhe mos shitet si sukses. Po nuk ka problem. Kjo ka të bëjë me standardet e fyshta që Bashkimi Evropian ka sipas interesit ekonomik. Ideja është që ne vetë si shtet duhet të krijojmë punonjës dinamik që mund punojnë në Shqipëri ose në Gjermani, nuk ka rëndësi, e rëndësishme është ai të punojë. Ja këta student, Olti, nuk e di sa prej tyre ngrini dorën, keni pyetjen çfarë do bëhet nesër punë me ju. Ne kemi 2 fish më shumë studentë se sa i duhet. Desha dal të lutem nëse mund ashtu arsye. Vetëm një moment. Nuk na duhet kaq shumë studentë sa nxjerrim. Ne nxjerrim student pafund. Jo, Endri, mbaroje, vetëm një moment. Po flas problemi ka njerëz që kanë ide, po ka dhe ide që kanë njerëz. Tani këtu na shmush mendja që ne ç'na duhen intelektualët, kupton del kryeministri erdhi në Oxford dhe i thoshte atij skandalizoi ata, tha kemi diploma kemi numra shumë të tepër se duhet, po flasim me numra. Sa duhen? Sa duhen? Tani sa duhen pra a di që shumë? Sa duhen? Ti ke në Saran, ti ke në Saran. A mund ta them Saran 40 hotele që nuk gjejnë staf. Dakor, më jam staf. Ma le ta mbaroj komplet. Nuk gjejnë staf. Tempi është këtu. Sa që kemi ne. Na është mbush mendja, fatkeqësisht. Po nuk mund të jenë gjithë intelektual tash. 1000 vetëm ti do jesh intelektual. Tani thelbi është këtu. Na është mbush mendja që ky vend nuk do të prodhoj intelektual. Ky do të prodhoj për gjithë Evropën marangoz, hidraulik, njerëz që shkojnë dhe pastrojnë, domethënë hallet e Europës. Më kupton? Dhe kjo është një nga problemet kryesore që kemi. Se na vin këto ide. Po mos bëj shurmusin e buridheut, ne të mbaroj. Po fol pra të mbaroj. Pse e ofendon profesionin e marangozit? Se ofendon, nuk e kuptoj. Lista profesioneve, ka 900 profesione. Nuk do dalin gjithë të fashën parë profesione. Ja 900 profesione. A ditë mbarosh? Po jo, më pse ofendon marangozin? Okej. A mund ta artikuloj ide? Endri, thuaj Endri. Po se nuk s'ka marrë mozën tani. Thuaj, unë nuk ka problem, po diskutojmë, po duhet mos e merrni si ne kemi arsyeja pse nuk ka njerëz që punojnë në Shqipëri, është se kemi një hemoragji të jashtëzakonshme njerëzore. 25.000 student hikin jashtë çdo vit. Dhe çfarë do thot, pra 25%, 1% anglez ikin jashtë. 25% të shqiptarëve studentëve ikin jashtë çdo vit. Pra kjo është një hemoragji e jashtëzakonshme. E para, e dyta, ikin profesionist. Dhe nuk është as brain drain që e mori, është brain waste. Se hikin nga këtu, e hikin atje dhe hikin dhe nuk kanë profesionin që duhet të kenë. Zotri se më nuk kanë pra profesionin, qofse ti shkon jashtë edhe nuk gjen veten dhe detyron të shkon te profesioni më i ulët. Shkolli është agjim punë këta njerëz. Nuk ka me to cilësi arsimi. Bëhet ai ekonomist, shkon atje lampiatat. Kujt është fajtu? Sepse ai duhet të ishte ekonomist. Ai duhet të zbrisë më poshtë në profesion. Nga këtu nuk shkon atje të bëj profesionin vet. Pra nuk është i orientuar. Po shkon atje ta humbasi profesionin vet sepse edhe është më i kënaqur që ta humbasi. Është ajo që thotë Aurora. Dhe e dyta, problemi është që na është mbush mendja që këtu do t'i shkatrojmë universitetet, se mjafton që t'i dorëzojmë tregut, treg s'ka se është i kapur. Ndërkohë ai universiteti i heq gjitha barrierat që ka shteti për ta mbrojtur universitetin shqiptar nga konkurenca direkte me Universitetin e Oxfordit dhe universiteti del nga dal degradon, ama ne përgatisim hidraulik. Tani pse kush problemi hidrauliku s'kam, unë vi nga një familje punëtorësh. Unë jam i fundit. Ku ta gjet këtë Shqipëria më shumë hidraulik, profesionist elektriçist, unë jam i fundit që kam në një lloj paragjykim për punëtor. Por problemi është që ai që është punëtor dhe ka një rrok të ulët, nuk arrin dot që të edukojë as fëmijët e vet në tarifa të tilla dhe ky është problemi, tash të prodhosh një shoqëri të tillë punëtorësh. Po, sepse hidrauliku në Gjermani merr 80 euro gjithë Evropës, shqiptarët do të jenë marangos të gjithë Evropës, a thu se shqiptarët kanë një drasmangët, më kupton, ky është problemi. Pra, unë mendoj, një sekondë se jam shumë irrituar nga kjo. Unë mendoj që shqiptarët meritojnë të kenë arsim cilësor, të përgatiten dhe të rrinë dhe të shohin tjetër e tyre në Shqipëri. Po fillojmë këto ide që kemi shumë kështu edhe t'i heqim tash nga universiteti, ndërkohë që në fakt cilësia universitare degradon ditadis edhe për shkak të këtyre ideve.
Kështu që nuk ka lidhje fare nuk ka lidhje fare Endrit, jemi dhe drejt, jo populist, duhet bëhet dhe seleksionim. Sepse për shumë Franca fut 4.000 apo 5.000 vit parë në mjekësi, po në vit, pasi mbaron vitin e parë, 100 ngelen në fund. Sepse normalisht duhet sigurohet që ata që dalin t'jen të aftë dhe përgatit. Sepse këtu ke universitetet, se flasim për pjesën e infrastrukturës, dhe ke universitetet private që infrastrukturën e kanë moderne, po kur vjen puna diploma njësoj e vleshme si me shtetin është, nuk ka mungon cilësia. Duhet t'i zhvillojmë universitetin përsit kapaciteteve që kemi. Ka marrë për me i këthy përgjigje për Shkodrës pyetjes tonë të fundit që the, domethënë lidhje me universitetin, si to pak pyetjen e fundit. Ideja ishte këtu, që nuk është problemi... Bajë mirë, vetëm një moment, bajë mirë mikrofonin se nuk dëgjohesh mirë. Ule pak më... Prit, një moment. Vazhdo. Se mbajon me shumë kënaqësi madje. Më thuaj. Dalim aty ku fola edhe pak më përpara. Është problem sistemit, sepse duhet ndryshu, ne duhet kërkojmë që të ndryshojmë krejt sistemin, edhe jo vetëm një hallk. Ashtu do kemi fitu gjithë, sepse qeveria do thotë, ok, nuk do një të villeni nga universiteti, do ju vjellim nga një fushë tjetër. Dhe ne kur të dalim në jetë, masi të marrojmë shkollën, ne prap do përballemi me këtë sistem i cili na detyron të ikim edhe pse kemi diploma ose punë ose diçka të suksesshme. Për këtë do të bëjmë thirrje për gjithë përfshirje edhe të ndryshojmë krejt sistemin që na mundsoj jo vetëm një universitet më të mirë, por edhe një Shqipëri më të mirë. Patjetër. Dhe tani në fund unë do doja kemi qenë në një maraton e cila synon publikut t'i tregojë të vërtetën siç është. Për shkak të shumë skepticizmave që kanë bashkëqëruar programe televizive të këtyre ditëve të fundit, ku hapësira nuk është ndarë në mënyrë të saktë midis atyre që realisht duhet flasin dhe janë protagonistët e vërtet të kësaj situate. Të një analizë e cila do të na mundëson të kuptonim nëse kemi të bëjmë thjesht me një problem të arsimit, të një reforme arsimore, apo realisht, në mënyrë organike, kemi mbritur në fund të një tranzicioni të zgjatur, i cili ka nisur me prindrit e këtyre studentëve dhe me sa duhet të përfundojmë ata. Unë do doja që fjalën e fundit t'ju alia Donaldit dhe Erionit, për njerëz ma thuaj. Ke mikrofon. Po plasë fort. Atë gjithë e dim se si ka nisë protesta ditën e parë nga Fakulteti i Arkitekturës. Ka qenë një protestë shumë e pastër, që ka nisë nga student të irrituar. Kanë qenë shumë të irrituar. Ishte ai momenti që duro 1, duro 2 herë, duro 3 herë, ama vjen një moment që edhe studenti nuk duron më. Ka qenë një irritim i momentit, diçka spontane. Edhe kështu ka vazhduar në ditët në vijim. Pavarësisht se të gjithë janë munduar të bëjnë atë përçarjen që gjoja është politike, jo është futur PD-ja, jo është futur PS-ja, jo është futur LSI-ja. Ama të gjithë në fund kanë thënë një fjalë, të gjithë kanë qenë për kauzën e studentit, pavarësisht se kujt partie është, nuk na intereson fare partia, e kemi specifikuar këtë gjë. Parti nuk ka pasur, përçarje nuk ka pasur, ka qenë vetëm një kauz që ka mbet të gjithë bashk. Edhe kjo do vazhdoj akoma më shumë. Deri ku? Do vazhdoj akoma më shumë, derisa kryeministri t'i thrasi mendjes, edhe mos të kujtoj se 5 student ai mund t'i blej. 10 mund t'i manipuloj, ama të gjithë bashk, a i nuk i blen dot dhe as nuk i shkel dot me këmbë. Dakord. Ishte mesazh. Erioni, ti e ke mikrofonin? Donaldi. Atëherë, po e zgjedh Donaldin sepse Donaldi është nga ata njerëz që arsimin e ka prekur jo vetëm si profesion, por i është dedikuar edhe në formën më të jashtëzakonshme. Ka mundësuar ndërtimin e ambienteve shkollore atje ku shteti nuk arrin dot. Çuditërisht shteti nuk arrin dot kudo. Për hir të këtij fakti, për shpirtin që i ke dhënë, do doja një mesazh tënd në fundit për studentët Donald. Tek ajo pjesa e humanizmit kam qenë bashkë me kolegun tim që është mësues në atë zonë, është Borsion Spao, do ta theksoj këtë dhe mesazhi është ky që unë pavarësisht se kuptoj situatën e familjarëve në gjithë Shqipërinë, sepse kur kam qenë unë student dhe nisha për të shkuar larg familjes, do bëja, si thua, një orë debat me babin se sa lek do t'i merja për të shkuar në shkollë. Edhe unë e di shumë mirë se çfarë probleme ka patur familjet ose kanë familjet sot për të bërë profesionistë të ardhshëm fëmijët e tyre, sepse fëmijët e tyre ose fëmijët e gjithë shqiptarëve janë drita e syve për çdo prind. Ashtu që duam edhe nesër pas nesër fëmijët tanë të kenë një universitet më të mirë dhe një të ardhmë më të mirë. Pra, unë prandaj e kam me shumë
entuziazm këtë pjesën e aktivizmit dhe këtë pjesën e përfaqësimit për të qenë aty me studentët, sepse dua që fëmijët e këtyre studentëve nesër pas nesër, por edhe fëmijët e mi, të rriten në një mjedis dhe në një ambient që i favorizon për të patur një jetesë sa më të mirë dhe sa më të përshtatshme. Prandaj unë kam dalë dhe jam kundra këtij lloji sistemi, që po e merr më qafë gjithë Shqipërinë. Kristo? Ja të flasja ideali. Kush është që donte fjalën? Patjetër. Po, desha fjalën çfarë, domethënë për një mesazh për kryeministrin, sepse është bërë domethënë njëshmi. Mikrofonin pak më afër, të lutem, dhe nëse ke një mesazh të drejtuar te kamerat, lutem. Po, e ftoj të mos hedhi poshtë mundin e Skënderbeut, mos hedhi poshtë mundin e Ismail Qemalit, nëse njeh gjithmonë, edhe shpresoj që të ndihet sa do pak shqiptar. Para punës, nëse s'di nga cila pikë t'ja nisi, mund t'ja nisi nga vettingun, ndoshta na ndihmon edhe ish profesori im Endri, që bën metodat e kërkimit. Mund bëjmë edhe një sondazh shumë shpejt brenda 24 orësh. Do me thonë, mund të gjejmë se kush pedagog do të qëndroj dhe kush nuk duhet qëndroj. Edhe shpresoj që profesori Endri mos japi kontribut vetëm të fakulteti Europian, edhe të fakulteti shtetëror. Ndoshta si është dhënë mundësia. Mos na e marrë dhe Oxfordi? Ndoshta si është dhënë mundësia dhe shpresoj që t'i jepet mundësia, do me thonë, sepse ka shumë radhe madhe. Kaq kisha. Kristo, të lash në fund, sepse je shpirti i reagimit në rrjetet sociale. Jo të gjithë ne kemi atë mbështetje që ke ti. Jo të gjithë arrim të shkaktojmë shpesher efekte të jashtëzakonshme. Mediat tradicionale përpiqet dhe rreket të qëndrojnë në lartësinë e rrjeteve sociale, por këtë betejë le ta pranojnë, e ka fituar me dinjitet rrjeti social. Kështu që po ta letushi edhe personazhi i medias tradicionale dhe asaj sociale. Faleminderit për ftesën. Faleminderit për kënaqësinë që na dhe në këtë mjedis kaq të bukur. Në 1990-ën isha si këta student. Kisha flok të zeza dhe kaçurela. Tani ishulli sazanit të shfaqur në kokën time, po djali im është me flok të zeza dhe kaçurela dhe është në të njëjtën moshë me studentët që janë këtu. Shqipëria ka të njëjtat probleme si atëherë. Por në krye janë po të njëjtët njerëz. Ka ardhur koha që të shtukeni. Faleminderit. Kjo ishte një maraton transmetimi e Ora News, e cila do të vijojë të jetë, duke ndjekur nga afër zhvillimet. Protagonistët janë ata, studentët e sotëm, të cilëve në panel solla dhe personalitetet të njohur të jetës publike. Njerëz që e duan arsimin, e njohin mirë, janë pedagog, që janë përdit edhe në kontaktin me publikun për t'ju thënë të vërtetën. Edhe betejë jonë si media është të shkojmë pas të vërtetës. Ajo asnjëherë nuk është absolute dhe asnjëherë nuk është nga njëra anë. Por shumë e rëndësishme të komunikojmë, të jemi transparent. Siç e thash në fillim, ra kjo proteste u pam, e më vjen mirë që me këtë rast, edhe publiku arrin të gjejë televizionin ku thot fjalën e tij. Këtë gjë ju apremtoj dhe në emër të kolegëve të Departamentit të Informacionit dhe Programeve të tjera të aktualitetit, të cilët i falenderoj. Po dua të falenderoj me zemër Aurora Sulçen, e cila ka pasur sot një ditë shumë të ngarkuar si producente ekzekutive, dhe të falenderoj edhe për mendimet që na dhe Aurora. Nuk është e lehtë të gjejmë midis nesh gazetar kaq të mirë me këtë përvojë të vlefshme dhe në fushën ekonomike. Gresa natyrisht është shumë aktive, mund ta ndiqni edhe në rrjetet sociale, edhe në Facebook është. Kthen përgjigje më një herë profesor Janin, që është gjithmonë falenderoj Morën, besoj në emër të gjithëve që ka qenë shumë e ka mbuluar. Do të jetë gjithmonë një forum i hapur. Është interesi publik i parë dhe kjo nuk diskutohet. Falenderoj Taulant Mugun që ishte me ne dhe që e shoh do të ketë një betejë të gjatë përpara, e ka dhënë qëllim vetes. Oltiorin Bullakun, pedagogun e njohur të ekonomisë, që unë shpresoj t'ju kem sërish edhe në transmetimet e ardhshme. Natyrisht Erion Kriston, Donald Dervishin që më erdhi në momentet e fundit, Endri Shabani, të jam shumë mirënjohëse, dhe gjithë të ftuarve të mëhershëm që ishin në këtë studio. Dhe unë në fakt kam zgjedhur, në fund ka qarkulluar sot, nuk e di sa prej jush e kanë lexuar, një artikull i një emri shumë të rëndësishëm, Silvana Tosca, në fushën e akademisë. Nuk e di nëse ka njohje personale dikush nga pedagogët. Ka mund njohje personale. Gresa ka njohje personale. Silvana Tosca mban gradën asistent profesor në shkenca politike dhe lindjen e mesme në Davidson College, Carolina e Veriut. Ka mbaruar studimet e doktoraturës në Cornell University, studimet e masterit në Oxford University dhe Georgetown University, studimet e larta në University of Pennsylvania, dhe ka mbajtur post akademik 1 vjeçar në Harvard University.
Dhe besoj duke bërë këtë CV, e keni kuptuar që shumë vështirë një emër i tillë akademik të shkruaj në emër të ndonjë force politike që kërkon të krijohet, që është ekzistuese, apo në emër të rrymave që shpesh herë në Shqipëri për shkak të një dëshire të madhe që kemi për konspiracionin dhe paranojën që na zë, edhe për mënyrën se si politika është nisur me ne, të dyshojnë në fjalët e saj. Ka shkruar nga larg, nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, e ka cilësuar krisi artikullin e saj, ju mund ta gjeni të publikuar sot në disa prej portaleve më të rëndësishëm, unë e kam marrë nga reporter.al, dhe po lexoj këtë pasazh. Është vetëm në sajt të një sistemi propagandistik dhe klientelist në mbështetje të tyre që këto gënjeshtra, sa të specializuara dhe ashiqare, kanë arritur të jenë deri më tani relativisht efikase, pasi edhe pse një pjesë e publikut nuk i ka besuar, nuk ka patur aftësi të kundërshtoj, apo ka patur arsye të sillet sikur po i beson, për përfitime apo frikë personale. Besimit e gënjeshtrat, pa aftësia për t'i kundërshtuar, apo sjellja sikur u beson atyre, është e domosdoshme për legjitimitetin e qeverisë. Mobilizimi studentor, refuzimi i studentëve për të bërë sikur, është një krisje e madhe në këtë mur gënjeshtrash. Pikërisht kjo krisje, nga ky mobilizim dhe refuzim këmbgulës për të gënjur, është arsyeja e përgjërimit të përditshëm të kryeministrit për dialog. Për herë të parë në shumë dekada dhe si rrallë herë në politik, skena politike është bardhë e zi. Kërkesat e studentëve janë të qarta dhe të drejta dhe zgjidhja e tyre është e vetmja përgjigje e pranueshme, edhe pse ngelet një zgjidhje pjesshme krahas problemeve të mëdha. Nëse realizimi i tyre është tepër i vështirë për qeverinë, ky është rezultati i paaftësisë apo interesave klienteliste të saj, dhe jo i pamundësisë së realizimit të tyre në vetvete. Për sa kohë studentët e mbajnë qartë fokusin te ky problem, gënjeshtrat e qeverisë nuk do të mund të mbulohen me filtra Instagrami, madje nevoja për këtë të fundit thjesht thekson shumësinë e absurditeteve dhe problemeve për të fshehur dhe si rezultat për të zgjidhur. Derisa ndërgjegjja sociale t'i përfshijë ato të gjitha. Me studentët, sigurisht. Të nderuar teleshikues, Gjërtuar sa më shumë në Shqipëri, sepse është vërtet ai që mund t'japi vlerë zhvillimit shoqërisë, ekonomisë dhe t'japi shpresë bashkë me këta të rinj shoqërisë shqiptare. Student, ne jemi gjithmonë këtu. Ky program ishte për ju, është me ju. Edhe unë jam me studentët dhe kjo ishte kronika e një ngjarje të paralajmëruar. Arsyet, Sonil Frashri, ju lutem, siç e nisëm, do ta mbyllim edhe këtë maraton transmetimin Ora News. Shikim të këndshëm.